Për para se të fillojmë me administrimin e dëshmisë tuaj, ju lutëm, si pas regulores së brëndshme të këti komisioni, dëshmia juaj do të administrohet në bas betimit tuaj. Si pas neni 360 të kodit të procedurës penale, ju lutëm për sërisni në fund pas meja. Betohem se do të thendë vërtetën, asgjë tjetër përveç të vërtetës. Betohem. Betohem se do të thendë vërtetën, vetëm të vërtetën, asgjë tjetër përveç të vërtetës. Për çështje teknike, mikrofonët punojnë vetëm nga njëra anë, ose mikrofoni i ndezur juaj, ose mikrofoni i ndezur një prej anëtarëve. Pyetjet nga ana e opozitës do të filloj që t'i administroj unë. Zoti dëshmitar, në cilësinë e kryeministrit keni miratuar një ligj për pronarët përfitues. A është Lefter Koka pronar përfitues, duke përfituar 4 milion euro nga kjo aferë? Zonjë, u kam ardhur këtë komision, jam njohur me detyrimet e mia si dëshmitar dhe jam njohur dhe me detyrimet tuaja si komision, si antar dhe në këtë rast dhe si kryetar e komisioni. Dhe në ligjin për komisionet hetimore kam lexuar: komisioni nuk mund ngrej akuza penale dhe as të ushtroj atributet e gjykatës. Në asnjë rast nuk lejohet që antarët e komisionit të fyejnë ose të prekin dinjitetin personal të personat të tjerë në komision. Këtë e keni bërë në mënyrë shumë të përsëritur dhe madje në këtë komision është përsëritur akuza e grupit strukturuar kriminal. Tani, unë këtu kam ardhur si dëshmitar. Do t'ju kërkoja që ju të bëni punën tuaj në respekt ligjit, unë bëjtime në respekt ligjit. Dhe do t'ju sugjeroja që në këtë komision të mos eksportoni debatin parlamentar apo debatin televiziv. Po ky është një sugjerim. Mbetet në tagrin tuaj nëse do ta bëni ose jo. Mendoj që komisioni është shumë i rëndësishëm, ky komision. Unë i kam dhënë mbështetje plot. Opozita është lënë lirë të bëjë gjithçka ka dashur, të thrasë gjithë dëshmitarët që ka dashur, dhe jam këtu për të ndihmuar në zbardhjen e të vërtetës dhe vetëm të vërtetës. Nëse dëshironi që të bëhemi tillë deri në fund, respektoni ligjin edhe ju. Nëse do të bëni zgjedhjen që keni bërë në ditë tjera, unë do t'ju përgjigjem po ashtu. Por besoj që nuk do të jetë një punë e shëndetshme e komisionit. Tani po kthehem te pyetja juaj. Jo, patjetër mundeni. Zoti Rama, zoti i dëshmitar, ndajmë të njëjtat shqetësime. Është në interesin e këtij komisioni që zbardhim këtë aferë dhe unë jam e sigurt që ju nuk do t'i rezervoni këtij komisioni sjelljet që kanë pasur dëshmitarë të tjerë, kështu që secili prej nesh, sa herë që referohet një akuzë, gjithmonë besoj gjykimit të tij në ato raste dhe këtu nuk do të ndajmë opinione, mendime, por do të flasim për fakte dhe prova që secili prej nesh ka pasur parasyve në pozicione të ndryshme, ne si antar komisioni, ju si kryeministër në cilësinë e dëshmitarit këtu. Për sa i përket pyetjes së parë, ju lutem, faleminderit. Për sa i përket komentit tuaj, ju sapo shkret ligjin, sepse ju folët për afer. Unë nuk kam ardhur këtu për të zbardhur ndonjë afer. Afera është në opinionin tuaj, të cilën e keni shprehur në parlament, e keni shprehur në televizion, e keni shprehur në rrjetet sociale, po këtu nuk mund ta shprehni, sepse këtu jeni antar të një komisioni që ka thirrur një dëshmitar. Ju bëni të gjitha pyetjet tuaja dhe opinionet tuaja shprehni në raport
se unë nuk kam marrë këtu për asnjë afer, që të jemi të qartë. Vazhdoj me pyetjen. Zoti Rama, zoti dëshmitar, ju në cilësinë e kryeministrit keni miratuar një ligj për pronarët përfitues. A është Lefter Kokaj që ka përfituar 4 milion euro nga kontratat koncesionare, një nga pronarët përfitues? Është një pyetje eksportuar nga debati parlamentar dhe nga debati televiziv. Unë jam kryeminist i Shqipërisë dhe unë Lefter Kokën e njoh si ministrin e mjedisit të qeverisë së Republikës Shqipërisë. Nuk e njoh si pronar përfitues të ndonjë whatever, se nuk e ndoqja dot deri në fund gjithë trajektoren e opinionit inkuizicional. Zoti Rama, zoti dëshmitar, unë kam 51 pyetje, do përpiqen që të jem shumë korrekte, pa e tejkaluar me komente, ju lutem përgjigjet koncize dhe ndihmojmë dhe kohën e të gjithë kolegëve që kanë dëshirë që të flasin. Faleminderit. A është Algji Blako, i cili përmes babait të tij është faktuar në këtë komision, ka përfituar rreth 150.000 dollar, një pronar përfitues për këtë koncesion? Unë të shmoj shumë disponibilitetin tuaj, po përsërim duhet ju them se shkelet ligjin. Ju nuk keni faktuar asgjë në këtë komision, ju keni krijuar një opinion tuaj, të cilin mbajeni për vete, dhe shkruajni në raportin përfundimtar. Faktet këtu, mendoj unë, janë ato që kemi ardhur të ballafaqojmë bazuar në dokumenta, jo në opinionet krijuara mbi spekulime që secili ka të drejtën e vet të bëjë për të dalë në konkluzione. Kështu që nuk shoh asnjë lidhje ndër tani midis pyetjeve dhe rolit për cilin unë kam ardhur këtu. Zoti Rama, zoti kryeministër, zoti dëshmitar, a është Arben Ahmetaj një mik i afërt me tre përfituesit e inceneratorëve, një nga pronarët përfitues sipas ligjit që ka miratuar së fundmi kuvendi? Unë e kuptoj që Big Brotheri në këtë periudhë ka krijuar një audiencë shumë të madhe dhe mbase edhe nesnesh ka pasur që e kanë ndjekur, por se kush është miku i kujt, se kush fle me kë, se kush zgjohet me kë, nuk janë të parashikuara në dispozitat kushtetuese të rolit të kryeministrit të Republikës Shqipërisë, dhe me që ju më drejtuat si Zoti Rama, Zoti Dëshmitar dhe Zoti Kryeministër, unë për përgjigjem. Si Kryeministër, kjo është jashtë kompetencave të mia që të informohem dhe të studioj miqësit me se cilit për jush, me se cilin për jush. Si dëshmitar, mendoj që ju përsëri për shkeni ligjin. Ndërsa, si Zoti Rama, po ju them që jam i pa interesuar, qur kam qënë se tani kam dalin mod pantalonat e shkurtra në kohë dimri, me pantalonat e shkurtra, se qëfar bëjnë tjerët, dhe kam refuzuar t'jap llogari se qëfar bëj vetë në jetën private. Zoti Rama, zoti dëshmitar, unë e di që ndoshta me batuta mund t'jeni shumë mirë, edhe me propagandë. Unë kam lidhje me fakte, me shifra, me argumenta, me dëshmi që kam dëgjuar në këtë komision. Do ju kërkoja me shumë gentiles që ne të vazhdojmë me pyetjet duke evituar çdo koment. Në qoftë se ju gjykoni që nuk përgjigjeni dot, është jashtë kompetencave të kryeministrit, nuk ka lidhje me funksionet e kryeministrit, mund të na përgjigjeni kështu. Do t'ju kërkoja që të fokusohemi tek çështja, të fokusohemi tek argumentat, faktet dhe shifrat. Ju lutem, të përqëndrojmë vëmendjen këtu. Keni të gjithë mundësinë që çdo batut kundër kujdonesh mund ta bëni jashtë këtij debati. Ju lutem na ndihmoni të hedhim dritë për këtë afer. Mund të vazhdojmë me pyetjen e radhës.
Zoti dëshmitar, a është Damian Gjiknuri, i cili në këtë komision deklaroi që ka njohje dhe ka udhëtuar me këto persona që në vitin 2001 një nga pronarët përfitues sipas ligjit që qeveria e Shqipërisë ka miratuar së fundmi në parlament? Zonja kryetare e komisionit, zonja Tabaku, edhe njëherë, ju thash në fillim që unë i di mirë detyrimet e mia si dëshmitar. Por ditë tuajat, se më kanë lexuar ligj. Detyrimet e mia dhe tuajat bëhen nga i njëjti ligj. Ju nuk mund të komentoni përgjigjet e mia as si batuta, as si propagandë, dhe unë jam shumë dakord me ju që ne duhet të përqendrohemi tek çështja. Deri tani ju nuk jeni e përqendruar tek çështja. Më keni bërë pyetje sikur jemi mbledhur këtu për të marrë me thashë theme. A është filani pronar? A është filani i njohur me filanin? A di gjë për filanin se ku ka vajtur me filanen? Këto nuk janë temë e këtij komisioni të morë në këndvështrimin tim, siç e lexoi unë ligjin. Prandaj, ju thashë në fillim, doni të përqendroheni tek çështja, jo tek afera. Afera është në kokën tuaj, afera është opinioni juaj, legjitim. Aferën mund ta përsërisni si avaz kudo përveç se këtu dhe përveç se përballë meje si dëshmitar. Juve bëni pyetje, unë ja përgjigjet. Afera është opinion. Kur të mbaroni punë me mua si dëshmitar i fundit, uluni, bëni detyrën ndaj ligjit dhe shkruaj në raport opinionin tuaj. Po ju nuk më thoni mua për që ndërohet e këzbarja aferës. Te cila aferë? Te cila aferë? Do fillojnë të bëjmë debat tani. Pra ndaj, thirë për përqëndrime ka munë. Përqëndrohuni tek çështja. Unë jam kryeministri i Shqipërisë, kam marrë të përgjigjem për çështjen. Nëse ju do më nxirrni jashtë çështjes, atëherë unë jam edhe zoti Rama që di të përgjigjem si ta doni ju. Po unë jam këtu për dëshmitar. Nuk ka nevojë të drejtoheni me tre emra, se më krijoni një tre fishim të përgjigjes, mu drejtoni zoti dëshmitar ose dëshmitar, pa zoti fare se s'ka në një rëndësi të madhe. Kjo është pyetja, unë do ja përgjigjen strikt sipas ligjit. Nëse ju doni të eksportoni këtu debatet që keni muaj tërë që i bëni dhe status e Facebookut, bëjeni, po jeni shkelet ligjit dhe mbi të gjitha nuk do i shërbeni misionit që ka kjo komision. Unë këtu jam. Nuk do lëviz. Si të doni? Zoti dëshmitar, aferën e përmendët ju, unë nuk po flas për njerëz rruga, po flas për zëvendës kryeministrin tuaj, po flas për ministrin tuaj, po flas për sekretarin e përgjithshëm Partisë Socialiste, po flas për zyrtar me pushtet. Lideri mban përgjegjësi, lideri nuk thotë që është individuale, lideri përgjigjet për vendimet e qeverisë, lideri përgjigjet njëkohësisht edhe për implikimet dhe ndikimin që kanë lidhjet miqësore në vendimarrjen publike me ndikim në buxhetin e shtetit. Unë e kuptoj që kjo mënyrë të foluri, kjo propagandë, këto numra kanë krijuar show ndoshta gjithmonë për shqiptarët. Po jo për mua, unë ju thash dhe njëherë, unë shifra, fakte, di, të ledzoj këto dokumenta, di, dëgjoj dëshmiti. Ju kërkoj dhe njëherë, ashtu si që sugjeruat ju në filim, të fokusohemi tek çështja. Dëshmitar, a jeni ndjeni të faktit se me vendimin për ndërtimin e inceneratorve, Shqipëria është në kundërshtim me direktivën e Bashkimit Evropian për trajtimin e mbetjeve dhe kjo çështje është ngritur në tre progres raportet e fundit? Zonjë, fjalën afer e përmendët ju, jo unë, që të jemi të saktë se na ndjek gjithë publiku. Nuk fjalën afer e përmendët ju, por mbase fjala afer juve ju është bërë si shenjë piksimi dhe e fusni në mes fjalisë dhe nuk jeni e vetëdijshme për të. E para, e dyta, ju thatë tani që unë nuk mund të them që këto janë gjëra individuale. Unë nuk fola për në gjë individuale. Ju përsëri e keni mendjen çka keni dëgjuar,
jashtë sallës. Jo, e the. Të lutem, mos më të bëjmë një marrëveshje fjale. Të bëjmë një marrëveshje fjale, për shtypjet tuaja janë pa interes për mua, zonja Tabaku. Unë dua vetëm kaq. Ju flisni, unë nuk ju ndërpres. Kur flasur mos ndërprisni. Dhe mbi të gjitha, ju kujtoj që nuk është një sallë e mbyllur, është një arenë e hapur ku gjithë publiku na shikon, gjykon publiku. Dhe publiku na dëgjon, edhe ju dhe mua. Ju përmendni fjalën afer përsëri. Ju thatë që mos thuaj që përgjegjësia është individuale, se ku e thash unë këtë? A. Thash është individuale se kush rri me kë, kush shkon me kë, po. I mbetem që kjo është individuale. Dhe ju foli për vendime qeverie. Deri tani nuk më keni pyetur për asnjë vendim qeverie, kështu që unë nuk pash se ku ju shmanga ndonjë pyetje për një vendim qeverie. Deri tani më keni pyet, a di gjë ti që njëri është ortak pronar atje, a di gjë ti që njëri njeh njërin dhe me një tjetër kanë shkuar të tre atje, a di gjë ti që ky tjetri, këto nuk janë çështjet e mia. Dhe përgjegjësitë e liderit pastaj është mirë t'i lëmë për një bisedë tjetër, se nuk është këtu vendi, se kam përshtypjen që do ishte një bisedë jashtë teme dhe e parahatshme për ju. Kështu që të kthehemi tek Bashkimi Evropian. Jo, Bashkimi Evropian nuk është kundër. Përgjigje. Dëshmitar, në tre progres raportet e fundit, Bashkimi Evropian është shprehur me shqetësim për çështjen e tre inceneratorëve si alternativa më pak e preferuar në menaxhimin e mbetjeve. Ky është një shqetësim i ngritur në tre progres raportet e fundit, njëkohësisht edhe në raportet e fundit të Bankës Botërore. Dëshmitar, a jeni ndjeni? Po. Po. Çdo gjë duhet ta saksojmë. Ktu ishit e saktë. Në pyetjen e parë, thatë që Bashkimi Evropian është shprehur kundër. Tani, thatë ato që në të vërtet ka thënë Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian është e vërtet që ka shprehur shqetësim, sepse nuk është zgjedhja më e preferuar. Po çfarë do të thotë nuk është zgjedhja më e preferuar? Dhe po të shikoni gjithë atë paraqitje, Bashkimi Evropian flet për nivelin shumë të ulët, që në fakt është thuajse inekzistent, i ndarjes në burim të mbetjeve. Bashkimi Evropian flet për nivelin shumë të ulët të riciklimit, sepse këto janë preferencat e Bashkimit Evropian. Dhe e fundit, ne nuk kemi ndërtuar incinerator, që të bëjmë marrëveshjen e fjalës, ne kemi ndërtuar impiante të përpunimit mbetjeve dhe prodhimit energjisë. Incinerimi është pjesë e këtij procesi, por është komponenti i parafundit. Incineratorët janë impiante të viteve 70-80 që e digjnin komplet produktin dhe nuk prodhojnë energji. Që t'jemi thjesht për një shpjegim teknik. Kështu që është e vërtet që nuk është zgjedhja më e preferuar e Bashkimit Evropian, sepse Bashkimi Evropian sot riciklon, domthonë e para punës ndan burim. E dyta riciklon masivisht, por në ndërkohë edhe në vendet me standardet më të larta të mjedisore, siç është Suedia, siç është Danimarka, por mos folur për vendet tjera, impiantet e prodhimit të energjisë përmes mbetjeve janë aty dhe vazhdojnë ndërtohen sot e gjithë ditën. Edhe ju ishit shumë i saktë, sepse për momentin nuk ndodh asnjë incinerim. A jeni në dieni të faktit që ministri dhe agjenci të shtetit shqiptar? Zonja Tabaku, të lutem. Po, ju lutem. Jo, s'ka lutem. Përfundoj... Unë nuk e thash. Pse më vini në gojë gjëra që unë nuk i thash? Po unë nuk ju ndërpreva. Zotë Rama, me qetësi ju lutem. Jo, me qetësi. Mos tan, nuk ju ndërpreva. Qetësia, jo. Po ta përfundoj logjikën, do keni gjithkohon që kishit. Ju do të hiqni dorë nga citimi i shtrëmbur i fjalëve të mia që ne vazhdojmë. Zotë Rama. Shumë thjesht. Zotë Rama, keni gjithë mundësinë, të gjithë audiencën, të gjithë kohën për t'ju shpjeguar
në këtë podium, po edhe në podiumet të tjera. Nuk do t'ja u heqë asë njëherë fjallën, nuk do t'ja u ndërpres asë njëherë fjallën, vetëm ta dëgjojmë njëri tjetërin deri në fund. Është e drejtë, sot nuk ka proces incenerimi, ashtu siç deputetët e këtij komisioni e kanë parë, nuk po ndodh akoma ky proces. A jeni ndjeni të faktit që Ministri dhe Agjenci të Shtetit Shqiptar me datën 16 dhjetor kanë hapur garën dhe kanë mbyllur garën, kanë deklaruar 17 procedura të ndryshme, akte, jo vendime, akte, kanë hapur ankesat, kanë mbyllur ankesat në një sistem të ngritur nga qeveria juaj, qoftë online, për vendimin e qeverisë të datës 17 dhjetor. Zëta Bagu, unë nuk bëra asë një rëni kur thashë që ju ishët e sakt në herën e dytë kur sot në vëmëndje raportin e Bashkimit Evropian. Dhe ndyria ime kishtë të bënte me faktin që ju ironizuat ose më sakt keqë situat, pastaj a e bët me qëllim, a e bët sepse është çështje inercie dhe nuk po ambientoheni dot me komunikimin që unë përkoj, por thatë që është e sakt që aty në unë se thash fare të një, nuk e thash. Shqy që mos më vini ngoj gjëra që unë nuk i thash, dhe ju lutem shumë, mos të unë i gjëra që ju i keni opinione. Këto e në opinionet tuaj, nuk i interesojnë njeriu në këtë komision, opinionet askujt përveç se dëshmit. 16 orë e kanë bajtur komisioni e dimor sekretarën e shtetit në Kongresin Amerikan, 16 orë, dhe me e shikoheni, pytje, dhe në fund përgjigjeve, s'ka më pytje, shumë faleminderit. Nuk ka aty komenton, afera, kjo e ku je këtu, me këpër flet. Përsa i përket pytjes lidhur me 17 vendimet dhe me gjithka, po, procedurë, për nuk karënë si ishin vendime deri të pardje u bëm procedura, ju i keni marë gjitha këto përgjigje nga dëshmitarët parardës. Unë jam kryeministri Shqipërisë dhe gjithë ju sqaroj se çfarë bën kryeministri, me që ju më folët për çfarë do të bëj lideri. Kryeministri zgjidhet për të udhëhequr. Dhe të udhëheqësh do të thotë çfarë dhe pse. Çfarë do bëjmë? Ku do shkojmë? Çfarë do bëjmë dhe pse do bëjmë këtë gjë? Dhe pastaj si do ta bëjmë këtë gjë? Ka një makinë të tërë shtetërore që është aty për të bërë punën e vetë me të gjitha halkat e një zinxhiri. Dhe kjo makinë shtetërore, sikundër ka dalë gjatë gjithë këtyre ditëve, ka bërë detyrën e vetë. Kjo është ajo që unë mund t'ju them, dhe nuk kam asnjë arsye në botë sot t'i vë presje apo pik presje të gjitha pikave që janë vendosur këtu nga të gjithë dëshmitarët para ardhës, qofshin në rolin e ish ministrit, ish ministrave, sekretarit përgjithshëm. I keni marrë këto përgjigje. Unë kam ardhur të dëshmoj si kryeministër i Republikës Shqipërisë. Do t'ju kërkoja që t'i evitonit komentet, ashtu si çdo unë po i evitoj komentet. Kur flasim për një makineri shtetërore, sigurisht flasim për përgjegjësitë kësaj makinerie shtetërore. Çuditërisht në këtë komision ka ndodhur diçka shumë e çuditshme. Që nga administratorët e kompanive, për cilët ju nuk mbani përgjegjësi, por deri tek zyrtarët e shtetit kanë pasur një amnezi totale për këtë çështje. Nuk mbajnë mend, nuk i kujtohet, nuk din. Për këtë arsye ja u përsërita edhe një herë ju këtë pyetje. Ju mund të refuzoni që të përgjigjeni. A mbani mend mbledhjen e qeverisë me datën 17 dhjetor kur ka kaluar vendimi i Këshillit të Ministrave numër 907 për mbështetjen dhe miratimin e financimit paraprak për kontratën koncesionare të trajtimit të mbetjeve në qytetin e Elbasanit? Zonja Bagu,
Opinioni juaj lidhur me amnezinë është opinioni juaj personal. Nuk keni pse e ndani me mua se nuk më intereson. Fare. Dhe unë nuk refuzoj të përgjigjem asnjë pyetje. Asnjërs. Por ju duhet të më bëni pyetje që lidhen me rolin tim si kryeminist. Sepse unë dua të dëshmoj si kryeminist këtu si dëshmitar, se nëse do hyjmë në debat bashkë, unë jam gati të përgjigjem atyre pyetjeve të tjera. Por ju nuk e dëshironi këtë, unë nuk e dëshiroj këtë. Në rolin tuaj si kryeminist është mbledhja e datës 17 dhjetor. Po, mos më ndërprisni. Nuk po ju ndërpres, po ju kërkoj thjesht të përgjigjem me pyetjeve. Atëherë mos interferoni vokalisht me dëshmin time. Lërni komentet për cilësin e komunikimit të secilit. Fokusohemi tek përgjigjet. Mos interferoni. Mos interferoni. Fokusohemi tek përgjigjet. Se unë nuk e kam dëzërin melodios. 2014, zoti kryeminist, faleminderit. Zotë Tabaku, unë e dëgjova pyetjen, mos më ndërhyni, ju lutem shumë. Mos më ndërhyni, thjesht mos interferoni vokalisht me mua. Që t'ju shpjegoj si funksionon, sepse unë nuk jam këtu për plotësuar nevojat tuaja, zonja Tabaku, unë jam këtu për t'i dhënë përgjigje pyetjeve. Të gjithë qytetarët e kanë të qartë se si funksionon mbledhja e qeverisë. Jo. Ju kujtohet mbledhja e qeverisë në datën 17 dhjetor? Faleminderit. Unë mendoj që jo të gjithë qytetarët e kanë të qartë, sepse unë për shembull kur isha qytetar dhe nuk kisha qendrën në mbledhje qeverie, as nuk e dija fare si funksionon mbledhja e qeverisë. Dhe kur vajta u habita si funksionon. Kështu që po qytetarët dhe mund ta dinë, po nga pyetja rezulton që ju nuk e dini si funksionon mbledhja e qeverisë dhe nuk ju vë faj se s'keni qenë ndonjëherë në qeveri. Mbledhja e qeverisë ku merret vendimi është kurorëzimi një procesi legislativ për akte ligjore dhe nënligjore që fillon nga sektori bazë i cili është në nevojë për aktin e fjalë, në kombinim rrugës me sektor të tjerë që ndërthurë me njëri tjetrin, kalon në gjithë ato filtra dhe vjen tek unë. Dhe prandaj u thash, kryeministri është shumë thjesht. Ku do shkojmë? Çfarë do bëjmë? Pse do e bëjmë? Si do ta bëjmë? Është gjithë makineria, për këtë punë janë ministrat, për këtë punë janë sekretarët e përgjithshëm, për këtë punë janë zyrat juridike, për këtë punë janë të gjithë, kanë të gjithë detyrat e veta. Dhe ndryshe nga ju, dhe është normale se me që e komentuat, mua më rezulton që këtu është zbardhur në mënyrë shëmbullore e gjithë rruga e vendimarrjes nga pikpamja e akteve ligjore, nga pikpamja pastaj e atyre përgjegjësive individuale përpara ligjit, për të cilat organi i hetimit identifikon shkelje, është diçka që i takon, është në tagrin e secili. Nuk është pjesë e procesit vendimarrës të qeverisë. Pushteti është i keq shumë. Pushteti tundon të madhe të vogël. Si thot një fjalë, mishi i dobët. Kështu që zonja Tabaku, mos u mërzit. Më lër të mbaroj fjalën, mos interferot, lutem. Mos më ndërprit. Po më ndërprit. Përgjigja ime është për pyetjen tuaj. Jam shumë i fokusuar. Po ju drejtohem me respekt, me qetësit, lutem. Faleminderit shumë për respektin. Fokusohemi këtu. Këtu tek përgjegjësia për mbledhjen e Këshillit Ministrave me datën 17 dhjetor. Faleminderit shumë për respektin. Dhe duke pasur parasysh që nuk jam unë, jeni ju që mua më keni akuzuar si kreu në një organizatë kriminale, qëndrimi im këtu për ballë jush është heroikisht i sjellshëm. Kështu që më lini të jem deri në fund heroikisht i sjellshëm dhe mos më ndërhyni. Mos thjesht unë kërkoj mos më ndërhyni, unë nuk kam asnjë problem. Unë i përgjigjem pyetjeve zonja Tabaku një për një. Por kur ju më pyesni, a e mban mend ti në datën filan mbledhjen, sikur është në një mbledhje që është marrë vendimi për të sulmuar nuk e di se kë? Pse duhet mbaj mend unë mbledhje qeverie?
Për çfarë arsye unë duhet mbaj mbledhje qeveria që s'ka asnjë ngjarje? Për ju kjo mund të jetë një ngjarje shumë e rëndësishme, po për mua kjo është një nga vendimet që qeveria ka marrë edhe është gjëja më normale që i merr, edhe nuk ka rëndësi fare e mbaj mend unë apo s'e mbaj mend unë. Unë i qëndroj pik për pik aty vendimi qeverie dhe të gjithë atyre që thanë këtu ministrat e qeverisë time. Kaq, çfarë kërkoni? A mban mend tim mbledhjen e qeverisë sikur a e mban mend kur u mblodh, domthonë a e mban mend ti kur u mblodhët aty dhe bët ata aferën kriminale? Jo zonjë, nuk e mbaj. Ju falemnderit. A e mban mend? Ju falemnderit që nuk keni dieni për një vendim të Këshillit të Ministrave. Zonjë, unë nuk mbaj mend mbledhjen e qeverisë. Është një ministër. Mua mos më cito, të lutem shumë. Mua mos më cito sipas qefit. Unë jam këtu, jam i gjallë. Me qetësi, fatkeqësisht për ju. Me qetësi, zoti Rama, të lutem. Mua mos më cito sipas qefit. Zoti Rama, unë me qetësi. Unë të thash që pyetja a e mban mend një mbledhje e qeverisë është një pyetje që nuk bën sens. Unë kam shumë qetësi, por juve mos ofendoni inteligjencën time. Sepse unë kam një problem shumë të madh me ofendimin e inteligjencës. Do përpiqemi, do përpiqemi. Përpiqem. Nuk e mbani mend një mbledhje qeverie. Zonj, edhe një herë tjetër, nuk jam nervoz fare. Ju lutem, ju lutem koleg, ju lutem. Ju lutem koleg, koleg. Kam problem me ofendimin e inteligjencës. Koleg, ju lutem. E kam problem. Koleg, ju lutem. E kam shumë problem. Nuk e kam shumë problem kur inteligjenca ofendohet deri në këtë pikë, sepse në mënyrë të përsëritur po them, zonj mos më cito mua. Gabim se këtu jeni ju që po bëni propagandë. Unë thash, pyetja a e mban mend këtë mbledhje qeverie nuk bën sens, sepse unë nuk mbaj mend asnjë mbledhje qeverie. Dakor. Këtu dhe të po të shpjegoj, nuk mbaj mend asnjë mbledhje qeverie, jo sepse unë nuk mbaj mend se ish dua ti shmangem vetë. Unë i qëndroj të gjitha vendimeve dhe aty vendimi që thoni ju një për një. Por a e mban mend një mbledhje që çet mbaj mend mbledhje që pse mbaj mend që çash mbledhje që mbledhje që vërisë mbledhje punë rutinë që bëhet çdo javë. A e mban mend mbledhjen e qeverisë? Mbaj mend vetëm një mbledhje qeverie kur kanë vënë fotografinë e Ismail Xhamalit aty, mbasi i dhan fund atyre fotografive të gjithë etj etj. Ato e mbaj mend. Kush vën fotografinë e Ismail Xhamalit? Po. Ato them e mban mend mbledhje qeverie, valla e mban. Po të mbanë mund bledhje qeverisë, mbaj për të qeverisë, mbaj për të qeverisë. Shë njësë të dhemë ju, a mbani mund... Ju lutem i kërkoj teknikës... A mbani mund filan, kur jem bledhur atje... Ju lutem i kërkoj teknikës, nuk është normale që të më mbyllet mua mikrofoni dhe të rritë dëshmitarit hapur, tani e hapa unë, dhe të rritë dëshmitarit hapur, jo... Zonja Felaj, zoti Rama është i sigur për besnikërinë tuaj. Të lutem me qetësi, nuk ka nevojë ta ti demonstrojmë në këtë komision. Ju lutem, zoti dëshmitar, në këtë mbledhje qeverie shumë të rëndësishme është marrë vendimi për miratimin paraprak, për financimin paraprak të një kontrate koncesionare për të cilën sot ndodhet i akuzuar një ish ministër i qeverisë socialiste, por një kostish kemi ngritur këtë komision hetimor. Në gjykimin tim, modest, pa ju cënuar inteligjencën, kisha menduar që përderisa keni lexuar ligjin për komisionet hetimore, ndoshta mund kishit kërkuar dhe këtë vendim të Këshillit Ministrave. Zoti dëshmitara, jeni ndjeni të faktit që çdo punë e bërë për trajtimin e mbetjeve deri më sot është bërë me paratë e buxhetit shtetit? Zonj, ish ministri nuk është i akuzuar për një vendim qeverie. Zonj, ish ministri nuk është i akuzuar as për një mbledhje qeverie. Ish ministri nuk është i akuzuar as për ndonjë afer të madhe qeverie. Ish ministri është në akuz për korrupsion që ai individualisht ka kryer me palën tjetër. Prandaj, kur fola pak më parë, e kishte lidhje për gjej. Që do të thotë, edhe njerë, që lidhja midis mbledhjeve, vendimeve, funksionimit të gjithë zinxhirit me akuzën e ish-ministrit është abuzive, se nuk ka lidhje fare. Ajo është një marrëdhënie që dyshohet, sepse duhet aprovojë
gjykata deri në fund dhe mbi dyshimin e shkritur akuza për korrupsion. Por kjo nuk do të thotë që plerat nuk janë pastruar, kjo nuk do të thotë që impiantet nuk janë ndërtuar, kjo nuk do të thotë që revolucioni për ta transformuar Shqipërinë nga një grop plerash mes të Europës në një vend që nuk mbytet nga plerat, nuk ka shkuar përpara, fal të gjithë këtyre vendimeve dhe fal të gjitha këtyre veprimeve. A jam unë në dieni për çfarë më thatë ju? Unë jam në dieni që në Elbasan dhe në Fier janë ndërtuar dy vepra për cilat unë jam krenar. Po pra se më pyetën për buxhetin. Më thatë pra jeni dieni që janë financuar. Po, atë po them pra. S'pyeta për buxhetin, financimin për buxhetin. A jemi financuar nga buxheti, thasë s'pyeta për buxhetin. Përqendrohu. Po pra. Përqendruar, unë kam nevojë që të qetësoheni pak. Të fokusohemi tek pyetjet. Pyetja ime ishte shumë e qartë. A jeni në dieni që janë financuar tërësisht me paratë publike? Jo, ju thate, jeni dieni financuar tërësisht nga buxheti. Po, me buxhetin e shtetit. Dhe çfarë duhet të them unë i shkreti kur thua s'pyeta për buxhetin? Do më thënë që jeni ju që duhet të fokusoheni. Do më thënë po pranoni atë që unë konfirmova, por ju lutem, me qetësi, të mos kalojmë nga një pyetje tek tjetra. Jo, s'kalojmë. Un jam shumë e qartë për atë që do kërkoj, siç e kemi demonstruar deri në dytë natës mundrim, kemi gjithë kohën. Të lutem, kjo propaganda gropa me plera, të fokusohemi këtu, do kesh gjithkohon ta thuash disa herë sot gjatë ditës. Propagandë. Jo. Të lutem. Po ju drejtohem me respektin maksimal. Ju lutem. Po mblin flas. Po, patjetër, dhe juve besoj që e kuptoni pyetjen. E ndjej. Për nivelin e inteligjencës që treguat. Që na treguat, patjetër, jam e sigurt. Po, pyetjen nuk e kuptova, po e ndjeva. Kjo është më e rëndësishme. Jam e sigurt, por ju lutem respektoni këtë komision dhe institucionin e kuvendit. Absolut. Batutat ironit lërini për jashtë. Edhe një herë. A jeni juve në dieni të faktit që deri më sot është financuar me buxhetin e shtetit, meqense e doni me termin buxhetin e shtetit? Jo, nuk e dua unë. Mund ta themi edhe me paratë publike, po ju e thatë. Prandaj po e them, e disa i vëmendshëm jam unë ndaj çdo fjale që thon. El po e disa e duan gjuhën shqipe, kështu i ta respektojmë gjuhën shqipe se ke gjuha ndahen. Ashtu. Kështu që po ju them që të flasësh për Shqipërinë që ishte një grop plerash në vitin 2013. Dhe do më lejoni se e kam këtu. M'fal. Gjëje që ju mendoni që unë po ju tregoj çdo lloj gjëje, u bëu flas për buxhetin pra. Po fol pra buxhetin, po mos ngrini zërin këtu tani se nuk kemi frikë, nuk na intimidoni. Të lutem, mos më ndërprit. Me qetësi nuk po të ndërpres. Të lutem shumë. Me qetësi. Frik. Me qetësi, të lutem. Frik duhet keni vetëm nga vetja. Frik duhet keni ju nga ligji. Nuk kemi pse kemi ne frik nga vetja kur sot një ish ministër është në burg. Të lutem, fokusohu këtu tek pyetjet. Zoj. Edhe një herë. Kam ardhur këtu të dëshmoj si kryeministër. Dhe jam shumë i fokusuar, po them. Jam aq i fokusuar sa po të më lini pa ndërprerje, ju siguroj që do ta vlerësoni fokusin tim. Mos më ndërprisni. Më bë të pyetje, a jam unë i vetëdijshëm se këto financohen nga? Po. Dhe ju thash, që në fillim jam përsërita. Cili është roli im? Dhe po ju them, pse unë mbështes plotësisht gjithë këtë punë të bërë dhe jam krenar, po ju them, nuk, jo e mbështes, po jam shumë krenar. Për faktin se në vitin 2013, se duhet të them këtë që të shpjegoj pse pastaj vinë gjithë ato që vinë brapa dhe pse ato financime bën ashtu etj. Në vitin 2013, zonjë, vetëm gjysma e popullsisë, gjysma, mbuloi me shërbimin e grumbullimit të mbetjeve. Qa do të thotë kjo? Do të thotë që për gjysmën tjetër popullsisë nuk kishte grumbullim mbetjesh. Do me thënë, rrisnin fëmijët bashkë me plera. Ky fakt është shumë interesant, besoj që mund të ngrejmë një komision tjetër, po ju kërkoj të lutem për respekt edhe të njerëzve që po na dëgjojnë. Shiko, ju lutem. Tani ju lutem. Unë po ju jap përgjigje për financimin dhe do të më lejoni sepse ka logjik gjërat.
Nëse ju nuk lejoni që po si patjetër zonë pa mbyllur pra mikrofon, çfarë patjetër? Por un kam besoj interesin e të gjithë kolegëve mbas fakteve, provave që kemi marrë në këtë komision, të dëgjojmë. Patjetër. Të dëgjojmë në lidhje me financimin e projekteve. Faleminderit. Tani prandaj po ju them që të dëgjoni në lidhje me financimin, duhet kuptoni logjikën e financimit. Pse këto para u financuan? Dhe natyrisht që unë shpresoj që në këtë komision, më në fund unë të di ku janë ato 430 milion euro. Po është temë që do ta shqyrtojmë rrugës. Në 2013-ën kishte vetëm dy impiante trajtimi të mbetjeve, dy. Një ishte Bushati, që është i vetmi impiant me standarde, dhe tjetri ishte Sharra, i cili ishte në kufirin e saturimit, që siç doli më pas, kaloi në emergjencë totale. Dhe nëse gjysma e popullsisë mbuloheshin në 2013-ën, sot mbulohet 87.9% e popullsisë. Dhe sot nuk kemi dy, po sot kemi jo vetëm 5 impiante, por përveç kësaj, sot kemi një situatë në të cilën, paralelisht me këto impiante, kemi Beratin, kemi Durrësin të përfshirë këtu, kemi Maliqin në Korçë, që mbulon gjithë qarkun, kemi Vlorën, kështu që Kuksi është në proces, kështu që sot nga asnjë përveç Bushatit, ne jemi në kushtet kur mbulojmë një pjesë madhe. Dhe financimi për këto është pjesë e këti plani. Nuk është një gjë që është ungrita unë një ditë dhe thashë na duen ca impiantë. Që dhe për hirtë vërtetës, që kur kam qenë kryetari Bashkisë Tiranës, unë kam dashur se janë ato, keni parasysh, teatri, reforma territoriale, janë shumë gjëra që janë fiksimet vjetra, që po të ishin bërë në atë kohë, sot Shqipëria do ishte tjetër, po është muhabet tjetër. Kam dashur pikërisht këtë, që të ndërtohet një impiant për punimin mbetesh me prodhim energjie në Tiranë. Dhe që atëherë kam mësuar që nuk ndërtohet dot një impiant për punimin mbetesh në Tiranën që unë drejtoja brenda vijës. Këto janë të gjitha shumë interesante, janë shumë interesante, por pyetja ime ishte, a keni pasur dieni që deri më sot tre impiantet e mbetjeve janë financuar me buxhetin e shtetit, me paratë publike? Kur të hapim ne një komision tjetër, kur të ne të hapim një komision tjetër hetimor për Bushatin, Beratin, do të diskutojmë të gjitha. Po të diskutoj për tre impiantet e mbetjeve me procedura koncesionare të Elbasanit, Fierit dhe të Tiranës. Pjesa që unë kam ardhur këtu me një kuriozitet të jashtëzakonshëm për të konfrontuar me ju dhe me kolegët tuaj për këto tre impiantet. Po. Unë pyetjet... Zoti dëshmitar, pyetjen e kisha konkrete. Me buxhetin. Pyetjen e kisha konkrete. Ju lutem, koleg. Pyetjen e kisha konkrete. Të lutem, mos ju drejtoni kolegve. Të lutem. Me buxhetin. Pra, ju thoni, a jam unë ndjeni që tre impiante financohen nga buxheti shtetit? Tre impiante që janë objekti këtij komisioni hetimor, procedurat e cilit ka një tempo. Po, kuptoj. Procedurat e cilit janë në objektin e këtij komisioni hetimor financohen me buxhetin e shtetit. Ka një term në jurisprudence që më ka mësuar avokati Ngjela, që quhet lajthitje në objekt. Janë dy të financuara nga buxheti shtetit, Elbasani dhe Fieri. Tirana nuk është e financuar nga buxheti shtetit. Unë e kuptoj se çfarë ju kanë thënë, po kanë dëshmuar këtu për mbështetje buxhetore nëpërmjet transferit të së pakushtëzuar. Atëherë, të lutem, zoti dëshmitar, një sekond. Ju lutem, unë përfundoj pyetjen, ju vazhdoni përgjigjen. Juve patjetër, por më lëni ta përfundoj pyetjen me qetësi, zoti Rama, me qetësi. Të lutem, me shumë qetësi. Edhe jo se kam problem shumë. Kam nevojë që të përfundoj pyetjen që të me standardin. Patjetër. Do vendosim standardin, do rim gjatë sot këtu. Patjetër. Do vendosim standardin. Me qetësi, lutem. Me qetësi, të lutem, me qetësi. Me qetësi, lutem. Shiko këtu.
të lutem, koleg, të lutem, ju lutem, me qetësi. Ke ndënjur erë i kisht në atët ftohtë në stadium, unë të hiki, pa të dëgjuar këtë dhe i fund, mua, ju lutem, zotë i kliqe, zotë i kliqe, 100%, të lutem, zotë i kliqe. Madje, unë jam gati që në qofë se lodhen e të binit të tjerë, këtu, së, tani, zonë e tabaku, zotë i kryeministër, zotë i dëshmitar, jo, prit një sekundë. Më të lutem, më shiko çfarë the. Me qetësi, të lutem, jo, me qetësi. Jo, me shumë qetësi. Shiko çfarë the. Më lejoni të përfundoj pyetjen, vazhdoni për dëgjoj këtu. Ju lutem, të lutem, më dëgjoj jashtë kësaj salle, me qetësi, zoti Rama. Dëgjo. Më dëgjoj, mund të drejtoheni vartësve tuaj, jam deputete e Parlamentit të Shqipërisë, jam në cilësinë e kryetares të komisionit hetimor. Ju kërkoj. Zonja Tabaku. Më dëgjoj mua me urdhër në këtë salë, nuk shkon. Me respektin maksimal do ju dëgjojmë urdhrat jashtë kësaj sale për vartësit tuaj. Për vartësit tuaj. Zonja Felaj, të lutem. Të lutem, zonja Felaj, se keni qenë përfshirë në këtë procedurë. Me qetësi, zonja Felaj. Ju kërkoj ndjes nëse më dëgjoja të ngëlloj si urdhër ndaj dikujt që s'është deputete, se juve i do gjithë mandate, po tani i keni prapë. Komentet personale mund t'i lejoni ashtu si që juve cituat ligjin për komisionin hetimor. Fokusonin dëshmin tuaj, zoti dëshmitar, të lutem, jeni këtu për objektin e këti komisioni hetimor, kështu që të fokusohemi këtu, ta lëm retorikën, ta lëm propagandën, se kjo retorikë, kjo propagandë, me ty mplerash e mbetje inceneratori nga ka detyruar që të mledhim këtë komision hetimor, për të cilën një ish ministër sot ndodhet për para organit të akuzës, zoti dëshmitar. Dhe kur unë i referohem procedurave në shkelje, i referohem njoftimit të organit të akuzës në dy pikat e para të ti, të cilat procedurat për dhënjen e kësaj kontratet e Elbasanit janë në shkelje. Pika 3 njëkohësisht i referohet pastrimit të parave. I referohem dokumentave zyrtar të institucioneve, të cilat ndoshta janë si janë varsin tuaj, po janë dokumenta të këtij shteti shqiptar. Zoti dëshmitar. Më fal, jo, prit tani. Zoti Rama, me shumë respekt. Tani e thekë. Pa të thënë më dëgjoj, bëj kështu si them unë, bëj ashtu si ti. Jo, unë do bëj si thoni ju. Me shumë respekt. Unë ju siguroj. Fokusohemi. Po. Kontratat. Po. Unë ju siguroj. Inceneratorve, djegësve të mbetjeve në qytetin e Elbasanit dhe të Fierit dhe kontrata e djegësit të mbetjeve të qytetit të Tiranës që deri më sot ka marrë një pagesë 35 milion euro nga buxheti i shtetit. Në një formë financiare të përcaktuar nga ligji, në përmjet transfertës të pakushtëzuar, të paguara nga institucionet e këti shtetit shqiptar, a jeni në DNI që deri më sot janë financuar me 100 milion euro? Zoti dëshmitar, falemderit. Zonjë, juve bët një gabim për cilë unë prandaj unë dërpreva. Jo, jam sepse dëgjon që gabim bët. Juve mund të gjykoni gabimet e vardzve tuaj. Jam në autoritetin tim që më kanë dhënë, kanë votuar shqiptarët. Mos të gjykojmë njëri tjetrin, po ju pyes, s'po komentoj as një fjalë tuajën, zoti dëshmitar. Juve po komentoni, nuk... Po dëgjoj me shumë interes. Fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor. Me shumë respekt për avokat Ngjelën, për çdo lajfitje të mundshme, për ambicjet kur ju keni qenë kryetari i bashkisë, për teatrin kombëtar, për çdo projekt tjetër të bërë dhe mos të bërë, fokusohemi tek pyetja, ju lutem. Faleminderit, faleminderit. Zoj, ju e bët... O, Antoneta... Zoj, ju e bët një gabim në raport personal. Fyet dëshmitarin. Sepse unë ju dhash përgjigje dhe ju that juve kështu ja u kanë thënë. Unë kam ardhur këtu dëshiroj vëmendjen tuaj, sepse dhe kur më shikoni gaboni, merrem mend kur jeni duke pa gjëra të tjera. Juve më thatë zoti dëshmitar, e kam gjithë vëmendjen ke çdo fjalë juaja. Fokusohemi. Atëherë, nëse keni vëmendje ke çdo fjalë imja, juve duhet më kërkoni një ndjesë të vogël tani, siç e kërkova unë më parë, sepse më thatë që juve kështu ja u kanë thënë. Do të thonë unë këtu nuk dhashim përgjigje sipas jush korrekte, por thjesht thash
atë që më ka instruktuar grupi kriminal. Kështu që a mund të më kërkoni një ndjesë modestisht të lehtë përpara se të vazhdoj të përgjigjem pyetjeve? Unë do t'ju kërkoja që të fokusohemi tek objekti i komisionit hetimor. Të lutem, përqendrohemi tek objekti i komisionit hetimor. Tani, këto lojra me mbetje dhe incinerator, unë e kuptoj shumë mirë që dëshira për aktor, për të bërë aktor, dëshira për protagonizëm. E kam me zotin Kliçi dhe unë, dëshira për të bërë aktor, për protagonizëm, na kanë sjellë në këtë situatë. Me qetësi dhe fokusohemi këtu tek objekti i këtij komisioni hetimor. Zonj, ju thatë që a keni dieni që 100 milion euro nga buxheti i shtetit dhe për mua është shumë e rëndësishme. Unë kam dieni çdo gjë që lidhet me shtetin. Tani. Edhe për mua është shumë e rëndësishme. Ndoshta nga formimi juaj mund të kemi interes të ndryshëm për buxhetin e shtetit, po të fokusohemi tek përgjigjet. 100 milion euro nga buxheti i shtetit të paguara deri më sot për 3 djegësit e mbetjeve. 35 milion të paguara në qytetin e Tiranës nga buxheti i shtetit në formën e transfertës të pakushtëzuar me vendime të marra nga qeveria nëpërmjet programit buxhetor Afatmesën dhe buxhetit shtetit dhe dy për qytetin e Elbasanit dhe të Fierit. Ju lutam, me shumë respekt, po ju dëgjoj, ndërkohë që nxora edhe informacionin financiar. Jam shumë i keqardhur që mos i përgjigjem lutjes tuaj pa zgjidhur një herë hallin tim, sepse juve cili, jo, po, këtu jemi për të interesuar për buxhetin e shtetit. Ky është halli dësh... Po, po ky është halli. Po. Po. Po, ky është halli i dëshmitarit tani, se dëshmitarit ju i that ti nuk po thua asgjë tjetër përveç asaj që të kam thënë. Tani ose do të më respektoni si dëshmitar dhe nuk do të komentoni më, po ju them edhe një herë tjetër, më fare ato që them unë, dhe nuk do më dëpristim më, ose pastaj problemi do jetë që do rrim këtu deri në 6 mars. Kështu që dua një ndjesë të vogël. Me 6 mars dhe për te i 6 mars. Jo, do rrim këtu. Si që kemi ndjekur këtë çështje. Zoti dëshmitar, cili është përkufizimi i ligjit për ju? Çfarë është ligji për ju? Shiko. Edhe një herë tjetër. O Ermonela, të lutem. Lutem. Të lutem se unë kam ardhur i gjithë i futur në lëkurën dëshmitarit dhe dëshmitari kërkon një ndjesë të vogël sepse dëshmitarit i thatë që nuk po thot mendimin e vetë, po thot diçka që ja ka thënë dikush. Duhet ma bëni një ndjesë të vogël që dëshmitarit lehtësohet nga kjo edhe të vazhdoj përgjigjet. Dëshmitar, fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor. Cili është përkufizimi që ju jepni ligjit dhe çfarë është ligji për ju? Para se të shkojmë te përkufizimi i ligjit, kemi edhe çështjen e formimit, se bëdi koment për punën e formimit, po përpara, po. Bëdi koment, po. Bëhet koment se kemi formime të ndryshme. Po, sepse këtu në fakt un jam i vetmi mendoj në këtë hemisferë këtu. Përfshirë gjithë ju, unë jam i vetmi pa titull doktor, master, shkenca, profesor, ju jeni gjithë profesor, doktor, jeni gjithë, unë një bachelor i thjesht jam. Po tani edhe bachelor dhe dëshmitar të paktën më respektoni. Më është e qartë, cili është përkufizimi për ligjit, i ligjit për ju? Çfarë është ligji për ju? Zonja Tabaku, do t'i lutesha shumë edhe një herë që si dëshmitar të garantoni dignitetin dhe integritetin e qenies time. Duhet të më kërkoni ndjesë sepse më thatë që përgjigja ime nuk ishte imja, po ma kanë thënë të tjerë. Duhet më thoni që ndjesë, shumë u duk, po ndjesë. Duhet ta bëni këtë. Zoti dëshmitar, mos na mbani peng këtë komision. Fokusohemi tek çështjet për cilat ky komision hetimor është ngritur. Në asnjë moment nuk aludova që dikush ju thot diçka. Besoj që është e qartë për gjithë. Fokusohemi këtu. Mos na nxirrni nga objekti i këtij komisioni hetimor. Cili është përkufizimi i ligjit për ju? Çfarë është ligji për ju?
Po e provojnë ndryshe, zonja kryetare e komisionit, juve mbase nuk keni dashur ta thoni, po ju e thatë. Dhe në momentin që ju keq kuptuat një adresim timin, unë menjëherë ju kërkova ndjesë. Unë kërkoj ndjesën tuaj dhe natyrisht mbas ndjesës jo më komente që të fokusohemi, siç po thoni ju, të fokusohemi këtu. Kështu që ka mundësi të më jepni një ndjesë shumë modeste për cënimin e dinjitetit të dëshmitarit. Zoti dëshmitar, unë e kuptoj që nuk doni të përgjigjeni pyetjes për transfertën. Në qoftë se kjo i shërben punës së këtij komisioni në mënyrë shumë modeste, kërkoj ndjesë në qoftë se dinjiteti juaj është cënuar rënd nga ky koment i imi dhe ju kërkoj që ti përgjigjemi pyetjes. 100 milion euro janë paguar nga buxheti i shtetit, pa rëndësi ka forma e kontratës koncesionare. 35 milion euro janë paguar për inceneratorin djegësin e mbetjeve të Tiranës, diferenca për djegësit, inceneratorët, impiantet e trajtimit të mbetjeve në qytetin Elbasanit dhe të Fierit. Zoti dëshmitar, ju kërkoj me shumë modesti të vazhdojmë pyetjet në komision. Ndjesa juaj pranohet përzemërsisht dhe unë tani me njëherë jam dispozicion për përgjigjen. Nuk është e vërtet ajo që thoni ju, dhe një nga arsyet pse unë kam ndjekur këtë komision me shumë interes dhe pse janë posaçërisht interesuar sot këtu dhe shpresoj mendimin e të gjithëve do t'ja dalim, është të gjejmë ku janë, nga kanë dalë ato 430 milion euro. Se në momentin që gjejmë atë, unë ju garantoj që unë do bashko, po, dhe unë po ju them, po ju them që po ju them eksaktësisht. I kërkoj teknikës mos më mbyllni mikrofonin. Sa po ndesh? E ke hapur mikrofonin. 100 milion euro të paguara nga buxheti i shtetit, faleminderit. Këto 100 milion euro të paguara nga buxheti i shtetit, zonja kryetare, janë fantazi e juaja. Sepse buxheti i shtetit ka paguar 30.6 milion për Elbasanin. Ka paguar 24.7 për Fierin. Tani unë nuk jam shumë i fortë në aritmetik, por vallai juve nuk ja ulë aritmetikën, kështu që po provoj vet, bëjnë 55.3 milion. Dhe këtu mbaron puna e buxhetit shtetit për këto investime. Se ku i gjeni ju 430, kjo do të trajtohet rrugës, po këto 100, mi thoni pak, biles janë 430, se djetë gjohë që kështë dalë një 25, bëjnë 475. Është shumë e fort kjo dhe unë, të atyvisht, do të qëndroj shumë strikt, nuk do hy në ku e ka originën kjo aritmetikë dhe qartë dëme që ka sjetë kjo aritmetikë vetë proceseve demokratike në Shqiprit, në fakt. Po, më thoni, lutem, ku janë këto 100 milion për Tiranë? Ma vini, më jep një dokument. Se ne mund të kemi opinionet ndryshme, po ne nuk mund të bazohemi në faktet ndryshme, ne duhet kemi gjithë fakte. Më jep një dokumentin që thotë, ku e keni? Më jep një, 2, 5, 12 dokumenta, ku shkruat 100 milion euro, se këto euro t'i keni këshu, për gjithë, unë abitem se i 100, pëse nuk e bërë një miliard? Pse i bërë një miliard? Me qetësi, fokusohemi. Se këtu kongresa dhe jemi. Me qetësi, e këtë batutën e kam thënë tjerë për para jush. Fokusohemi tek shifrat. Me qetësi, ju lutem. Ajo është, me qetësi. Ajo quhet original sin. Ju lutem, me qetësi. Tani, mund më jepni dokumentat? Mund fokusoheni këtu? Jo, më bëni një pyetje. Mund fokusoheni këtu? Zëra Baku, është njësoj si të pysun juve. Mund fokusoheni këtu, ju lutem. Juve gjaketën 75.000 euro. Zoti dëshmitar, mund fokusoheni këtu? Qa do i përgjit e mi? A mund fokusoheni këtu të lutem, zoti dëshmitar? Po, më jep, ku me bazon? Pa tjetër, të lutem, fika mikrofonin. Po, më jep bazën, ku është kjo 100 milion? Pa tjetër. Baza e pagesës në 100 milion euro deri tani është thesari i buxhetit të shtetit. A ka mundësi me qetësi? Me qetësi, patjetër. Patjetër. Me qetësi, lutem, me qetësi, ta përfundoj përgjigjen. Me qetësi tani se më bëre si Ilir Meta tash. Po të lutem shumë tash më jep me qetësi, futi të dashurinë pa të gjithë. Mos përmend njerëz që nuk janë këtu. Fokusohemi këtu tani. Fokusohemi këtu. Se ai e kishte këtë stres, ku ishte stresi, me qetësi. Fokusohemi këtu. Tashim
me qetësi me dashuri. Ça qetësi? Më jep ku e bazon? Se bën pyetje, është një soj si të pyesun, xhaketa juaj 75.000 euro. Ju do thoni, po mirë, nga e nxjerrti këtë? Jo ma provo ti, jo më do ta provoj unë. Kaq. Knikës që mos më mbyll mikrofonin dhe t'i hap dëshmitarit me radhë, meqense e kemi me radhë të folurën dhe kemi rënë dakord për një radhë pyetjesh. Kemi rënë dakord për një radhë pyetjesh. Regjim, po. Thesari i shtetit, por njëkohësisht buxheti i shtetit nga viti 2014 në formë kumulative, sipas pagesave që juve sapo përcaktuat vetë, për qytetin e Elbasanit dhe të Fierit ka bërë atë volum pagesash. Për qytetin e Tiranës ka bërë një volum pagesash prej 35 milion eurosh, i cili ka shkuar në formën e transfertës së pakushtëzuar, mbështetjes buxhetore, por njëkohësisht dhe formave të tjera drejt këtij koncesionari. Qyteti i Durrësit ka filluar pagesat për koncesionarin e Tiranës. Qyteti i Kavajës ka filluar pagesat për koncesionarin e Kavajës. Disa prej bashkive të qytetit të Elbasanit kanë filluar pagesat për transportin të mbledhura. Do më lëni që të përfundoj? Të lutem me qetësi. Ai the një herë që të qetësohet Armonelës, që të vazhdoj. Të lutem. A ke nevojë që të flasë Hermonela apo të lutem? A ke nevojë që të flasë Hermonela? Un po ju dëgjoj, s'po i ndryj askujt. Me juve përballë un kem nevojë për Hermonela? Patjetër, jam e sigurt, jam e sigurt. Të cilët në mënyrë kumulative të mbledhura pagesa thesari shteti nga buxheti i shtetit, buxheti i bashkive, pushteti lokal në tre kompanit koncesionare janë në total 100 milion euro. Nga pagesa të thesarit të shtetit, dokumentet zyrtare të këtij shteti. Zoti dëshmitar, cili është përkufizimi që ju i jepni ligjit, çfarë është ligji për ju? Kemi këtë një herë përpara. Kemi këtë. Se kjo është, kjo kërkon sqarim. Unë nuk ju pyta, ju pyta më kërkuat informacion, besoj që e sqarova këtë çështje. Tani duhet një sqarim. Kam një pyetje të radhës. Jo, prit. Kam një pyetje të radhës. Prit, prit, se më dhe informacionin, po ky informacioni ka i problem. Ka i problem kam të madh. Kam një pyetje të radhës. Jo, po një pyetje radhës mbrapa, se ky është thelbi. Ky është thelbi patjetër, pa me qetësi, po qetësi, lutem. Këtu flet lepuri. Skemi nevojë për kënga as për valle, me qetësi, me qetësi, të lutem. Këtu ke 100 milionshë. 100 milionshë. Patjetër. Ku është thelbi? Tani zonja kryetare. Jemi shumë dakord deri tek 55-a me Elbasanin 30.6, Fierin 24.7. Financimi drejt për drejt nga buxheti i shtetit për ndërtim. Por me të gjithë operimin dhe trajtimin e mbetjeve me zero për qytetarët, me zero për bashkinë. Edhe në Fier, kjo është formula. Zero. Urdo? Unë, për si që jam djeni? Po pa tjetër. Për qëfar jam djeni, nuk diskutoj për që djeni. 55 milion, si, pa tjetër jam djeni. I kam parë gjitha me shumujte, se kur kam dëgjua të 430-ën, kam dëgju 430-ën dhe thash këta të grupit struktura kriminal, ku mi kanë quar legët, i së mi kanë dhënë mua. Pitar, fokusohu të lutem. Të lutem, fokusohu. Të lutem. Po patjetër. Të lutem, zoti dëshmitar, zonja Çupi, të lutem. Në dienit plot. Të lutem, sapo bëri një koment shumë të rëndësishëm kryeministri, ku i kanë çu lekët, se s'i kanë çu mua, se gjithmonë mi sjellin mua. Të lutem, fokusohemi këtu. Ç'është koment të rëndësishëm për kryeministrin? Fokusohemi këtu. Atëherë, zoti dëshmitar, 110 milion euro. Zonjë, 110 milion euro kumulative. I kërkoj kolegëve mos të ndërhyjm. I kërkoj kolegëve të mos të ndërhyjm. Zoti dëshmitar, fokusohemi, të lutem, tek përgjigjet e radhës. Me dhuratën kemi kështu ndërhyrje me ishare. Të lutem, drejtohu kolegëve me respekt. Vazhdojmë me pyetjet e radhës. Jo, ajo po qesh ti, po përzitesh.
Zoti dëshmitar, me qetësi fokusohemi tek pyetjet e radhës. Me shumë dashuri. Sa herë do të thosh qetësi do të them dashuri. Patjetër, fokusohemi. Kjo mos thuaj qetësi nëse s'do dashurinë. Fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor. Objekti i këtij komisioni hetimor është se si procedurat në shkeljet e incineratorit të Elbasanit, Fierit, e Tiranës, duke përdorur fondet publike. Jo, e lexuat gabim objektin. Objektin e kam lexuar disa herë. Fokusohuni tek 100 milion euro. Më lër pra të fokusoj. Fokusohuni tek 100 milion euro. Ju kam bërë tre pyetje, nuk kam përgjigje. Duke bërë tre pyetje. Nuk kam përgjigje. Nuk e bër tre pyetje, se pyetjet tuaja. Nuk kam përgjigje. Edhe pyetjet tuaja nuk kanë gabim. As mua, as këtij komisioni nuk i intereson. Asnjë mendim i dikujt. Fokusohemi tek përgjigjet. Ju falenderoj. Atëherë. Edhe herë. Mua nuk më del llogaria kështu. Llogaria ime dhe jona është ndryshe. Pse? Sepse impianti i propunimit mbetjeve në Tiranë ndërtohet 100% me paratë e kompanisë, e investitorit. 100%. Po. Ama çfarë janë këto pagesa? Dhe ishet e sakt për sëri në atë shifër që that, egzaksisht këtu 2018-2021 në ledhet e mija këtu janë 36.9 dhe deri në vitin 2027 shkojnë 360. Po qa janë këto? Këto janë pagesat për grumbullimin dhe trajtimin e plerave. Natyrisht, paguhet për grumbullimin dhe trajtimin e plerave. Se pa pages, bëhet dhe pa pages. Sigurisht, po bëhet si në Porto Romano. Bëhet dhe pa pages. Po bëhet si në Shar. Bëhet dhe pa pages. Po bëhet si në Elbasan, bëhet dhe papages, po bëhet si në Fier, ku digjeshin rrugve, plerat, e të tjere tjere, dhe unë e kuptoj që në raportin me, problemi jonë fillon ke raporti që kemi me plerat, po kjo është mua betë tjede. Këto janë pagesa Sonja Tabaku për kompaninë. Këto nuk janë pagesa për në një aferë, këto janë pagesa për tonë. Tek pagesat për ton, do më lejoni t'ju them, t'ju bëj, se është e njëta gjë. Pages për ton, për një shërbim, i cili sot është ekselent, se mjafton të shkoni në Sharë. Në Sharë sot mund shkoni me fëmijët. Ule ton në zërit. Jemi të interesuar për pagesat nga buxheti i shtetit. Pagesat, jemi të interesuar nga buxheti i shtetit. Uletonin e zërit nuk po them me qetësi. Po pse më ndërhyn? Uletonin e zërit. Uletonin e zërit. Ja, bën vetes një pyetje, pse ngrihet toni i zërit kur ndërhyn ti? Ule. Sepse vokalisht po ju dëgjoj, me shumë qetësi. Vokalisht kur ndërhyn ke një ndikim negativ në kordat e zërit tim. Mos ndërhyj dhe zëri im është shifsi, ulet më herë. Tak, e pe me dhuratën, ishte shumë i ulet. Mos ndërhyj fare. Më lë të marr. Fokusohemi tek 100 milion euro. Flasë, dhe do t'i marrim me radh të tre impiantet e trajtimit të mbetjeve. Më le të mbaroj këtë, se kjo teknika që sapo del gjëja ndryshe, vjen thirrja për qetësi, kjo është pak si problem. Dhe jo me mua, t'lutem, më le të mbaroj. Sigurisht. Më lutem mbaroj. Të fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor dhe përdorimi i parasë publike. Po, më le të mbaroj. Më le të mbaroj. Atëherë, 100 milion euro. Po mi pse më ndërhyre? Për çfarë? Ule pak tonin e zërit. Po jo, më pse më ndërhyre? Fokusohemi tek përgjigja, po ose jo. Unë nuk i kam, pyetjet e gjata. Po jo. Po jo. Shiko tani, këto gjëra prej aktorit. Këto gjëra prej aktorit e ka kthyer qeverinë shqiptare si administrator të Klodian Zotos, ë? Këto gjëra na kanë sjellë ky komision hetimor. Ja, prapë shkelë ligjin. Këto gjëra na kanë sjellë në këtë komision hetimor. Prapë shkelë ligjin.
Me po jo, me qenë se për dy pyetjet e radhës, me pyetjet e radhës nuk kishin përgjigje. Vetëm një pyetje. Projektet mund të rrinë 5000 veta në 1500 karrige? E kanë thënë para teje këtë gjë. Ky mesazh i përbashkët i propagandës është ezauruar, e kanë thënë gjithë para teje. Fokusohemi tek objekti. Tek objekti i këtij komisioni. Në qoftë se projektet e inceneratorëve, i gjykoni projekte të rëndësishme, projekte më pak të rëndësishme apo projekte të zakonshme të qeverisë, zoti dëshmitar. Po jo, më jo, po jo. Zoti dëshmitar, përqendrohemi tek ne do përqendrohemi dëshmitar. Jo, ne përqendrohemi tek pyetjet, tek pyetjet. Se ka dhe të zërin. Ne do përqendrohemi një herë tek lekët, se ke lekët është problemi. Këto pastaj, a e njofun ligjin, a së njofun ligjin, janë tema tjera. Ne do përqendrohemi tek parat e shqiptarve, me cilat ju keni bërë hajgare gjithë këto muaj, duke ju thënë 430 milion, 45 milion, kaq milion, do me thënë, dhe unë sot do t'ju provoj shqiptarve në fund të komisioni që kjo është aritmetika e delegatëve, nuk diskutohet. Tani më linë baroj, çmimi, tani plerat përpunohen me para, nuk përpunohen pa para. Nuk kemi gjetur asnjë model në botë që të përpunoj plera, pra t'i grumbulloj dhe t'i përpunoj pa para. Ka pas një model dhe ka qenë modeli i qeverive paraardhëse, po e bëjnë shumës që të krijojë një i qeverive paraardhëse. Si e, zoti Gështenja? Mirë. Do më lë mund të thyk këto arrat e mia herë unë. Lërë t'i thyu një arrat e mija, pas taj me në më kështenja. Pra, pa hi po qeshme, a i është i lumë... Zotit dëshmitar, të lutëm. A i është i knaqë, s'ka problem. Nuk më duket normale që kryeministri vëndit vjen meret me se cilin individualisht. Po, qartë, se cilin individualisht? Me se cilin, kushdoj që fletë, kushdoj që ka një pytje, zotit dëshmitar, këtu, fokusohuni këtu. Po mirë, ju duket normale që kur dëshmitar i fletë, ti flasin nga salla, ju duket normale kjo? Fokusohemi këtu. Jo, kjo ju duket normale? Zoti dëshmitar, aktrimin e lëmë jashtë kësaj salle, fokusohemi këtu, 100 milion euro pagesa. Zoti dëshmitar, 100 milion euro pagesa. Kam ka që kohë që por kohë të shpjegoj. 100 milion euro pagesa, zoti dëshmitar. Juve nuk donit më të më lisë të shpjegoj dhe juve tani bët një fyërje. Juve tani bët një fyërje. Dhe po ju them për herë të fundit, e vendosni ju që atë ndodhi këtu. O bëni kryetaren e komisionit dhe zbatoni ligjin. Dhe kur më jepni mua, i mos më ndërprit, dhe kur më jepni mua fjalën, më lini të mbaroj fjalën, ose në qoftë se do ta bëni me këto, jo aktrimi, jo propaganda, jo këto, jam i gatshëm unë. Zoti dëshmitar, po ju dëgjoj me shumë interes për pyetjen. E kam pasur një komisioni të morë këtu. Po ju dëgjoj me shumë interes për pyetjen. E kam bërë një komisioni të morë këtu unë. Po ju dëgjoj me shumë interes. Me sjellje inkuizicionale. Tani o bëj pyetjet dhe prit përgjigjet me durim, ose fyej, por i vetmi që keni fyer në këtë sallë jeni ju. I vetmi që keni fyer në këtë sallë jeni ju. Zoti dëshmitar, ju kërkoj dhe një herë 100 milion euro. Kur kam fyer unë sallë? Kur? Më thuaj fyerin, unë do kërkoj ndjes. Me këtë ton mund ju drejtoheni vartësve tuaj në këtë komision. 100 milion euro. Po jo më zonjë. 100 milion euro. Nuk funksionon kështu. Fokusohuni këtu, ju lutem. Fokusohemi këtu. 100 milion euro nga buxheti i shtetit. Sa po pranuat që në një formë ose në një tjetër janë paguar? Sa po pranova, po kjo dihet botërisht, po çfarë sa po pranova? Sa po pranova? Jo më jo se s'ka. Mos më bëj komente. Tek pyetja radhës. Jo, s'ka pyetje radhës, do fokusohemi aty te 100 milion euro. Do fokusohemi aty. Po më lërt fokusohem. Fokuso aty. Po pusho pra, më lërt fokusohem. Zoti Rama. Zoti dëshmitar, pusho mos më thuaj mua. Ke edhe zërin gricës popullore për të vështirë. A ka mundsi të ulësh tonë zërit këtu? Po e ke zërin shumë gricës. A ka mundsi të ulësh tonë zërit këtu? Nuk po bëj asnjë koment për tonë zërin. Dëgjon zërin tënd apo jo? A dëgjon ofendimet që po bën? Ule zërin këtu në këtë komision. Ul zërin në këtë komision. A mund të kesh respekt se po flasim këtu për para publike? A ka mundsi të qetësohesh? Ulu këtu. Ju kërkoj 3 minuta pushim sa të qetësohet. Zonja Felaj, unë nuk kam nevojë për asnjë moment pushim. Sa qetësohet kryetari i komisionit. Ju lutem. A u qetësuat? Jam shumë e qetë. Nëse jeni i qetë, përfundojmë. Zoti dëshmitar, ju lutem 100 milion euro. Kërkoj ndjesje këtyre këtu
edhe të gjithëve nëse ngrita pak tonin tani, po kështu nuk vazhdoi. Po ju dëgjoj me shumë interes. Qetësoni dhe kaq. Jam shumë e qetë. Zoti Rama, ke nevojë të qetësohesh? Vazhdoj unë se sekretaret e partisë i kam pas përballë kështu kur kam qenë i vogël. A ke nevojë të qetësohesh? Vazhdoj të fokusohemi këtu. Tregon këtu 100 milionë euro. Çfarë thot partia, po kështu s'ka. Dëshmitar 100 milionë euro. 100 milionë euro. 100 milion euro. Nuk je i qetë, qetësoj. E kuptoj që nuk je i qetë, po 100 milion euro. Pite pa kuj. Sa më shumë të bësh kështu, aq më shumë punë do t'i prishësh. Lëvizin tek pyetja radhës, në qoftë se lëvizin tek pyetja radhës. Do lëviz as gjikundi se nuk ke ku lëviz, se ke muaj të tërë që po e shkallon Miletin me 430 milion euro, tani u bën 100 milion. Mirë, zbritën. Nuk janë më 430, u bën 100. Tani do sqaroj për të 100-shin, se unë këtu që ta dish ti zonjë, kam ardhur për lekët. Për ato kam ardhur. Okej? Okay? Kështu që do sqarojmë sot lekët e shqiptarëve 1-1 dhe unë nuk iki pa sqaruar. Kështu që ti me këto, jo po këtu, jo po aty, mos na vono, mos na shfokuso, mos më nxirr mua nga lëkura të shqiptarit, të lutem, se mezi po rri tani. Mezi po rri në lëkurën e dëshmitarit, mos më nxirr nga lëkura e dëshmitarit, dakord? Dhe mos më thuaj po ju dëgjoj, se njeriu që dëgjon thjesht dëgjon, nuk ka nevojë ta thosh, nuk ka nevojë të bëj informosh që po më dëgjon. Dakord? Edhe mos më ndërprit më. Ti edhe fundit që më ndërpret. Atëherë, dëshmitar, këtë ton mbajeni me vartësit tuaj. Nuk mund të urdhëroni dot deputet të këtij parlamenti. Mund çdo pyetje nuk i përgjigjem më zonjës, nuk e meriton respektin tim. Jo, jo. Jam duke pritur përgjigjet e radhës, 100 milion euro. Do t'ja hap të përgjigjet, me siguri do ma bëjnë të tjerë dhe do i përgjigjem, juve nuk ju përgjigjem. Kam të drejtën time që më lejon ligji t'ju pyes pyetjet që un kam rezervuar për ju, juve ashtu si juve shat, jeni nga fillimi deri në fund në fillim të kësaj mbledhje do dëgjoni 51 pyetjet që un kam. Unë do t'i dëgjoj, por nuk do i përgjigjem asnjërs për pyetjet tuaja sepse ju jeni në shkeljet ligjit nga fillimi deri në fund. Unë nuk mundem që në çdo pyetje të kërkoj të drejtën e fjalës. Unë nuk mundem në çdo pyetje të kujtoj juve ligjin që nuk keni të drejtë të bëni asnjë koment, nuk keni të drejtë të bëni asgjë tjetër përveç se të bëni pyetjen. Mund të bëni komentin shpjegues të pyetjes, po jo të flisni për lloj-lloj gjërash që ja keni thënë këtij populli ka gjithë të muaj e keni rrokanisur. Kështu që unë juve nuk ju përgjigjem më. Ju vazhdoni bëni pyetjet. Kryetar për procedurë. Kryetar për procedurë. Ky quhet bullizëm ndaj dëshmitarit. E pranove që ka njerëz që bullojnë. E janë të fikur mikrofonit, po. Koleg, Zoti Bushati, ka mundësi të dëgjohemi? Zoti Bushati, ka mundësi të dëgjohemi në këtë komision dhe të vazhdojmë punën për cilën jemi mbledhur? Ne kemi miratuar bashkarisht planin e hetimit dhe kemi vendosur po bashkarisht se cilët do ishin dëshmitarët që do pyeteshin në këtë komision. Ligji për komisionet hetimore na jep të drejtë të gjithëve njësoj që të pyesim dëshmitarët. Tani e kemi toleruar këtë mënyrën që kryetarja merr mikrofonin dhe bën pyetje, 51 pyetje thot dhe pastaj vazhdoni ju të tjerët. Jo, nuk mund të jetë kështu. Me qënë se komisionet të timore funksionojnë si komisionet parlamentare dhe ne të gjithë tu jemi antarë në një komision e timore parlamentar, e dini shumë mirë se si zhvillohet procedura e pyetjeve. Pyesin të gjithë kolegët me radhë dhe kur mbarohen pyetjet, vazhdojnë sërish nga e para. Tani, që kjo punë e këti komisioni të mos pëngohet, unë kërkoj që fjallën të apken mundësin të amarin të gjithë antarë të këti komisioni. Dhe me qënë se e ka mikrofonin, kërkoj të amarë fjallën unë për pyetje. Po pa tjetër. Fela, ju e njihni shumë mirë ligjin dhe rregulloren e këtij komisioni. Un kam marrë të drejtën për pyetje dhe doja të rezervoja gjithë mundësinë dhe kohën, siç tha zoti Rama, zoti dëshmitar në fillim të kësaj seance të komisionit hetimor. Un do kisha dëshirë që t'i bëja të gjitha pyetjet e mia. Nëse zoti dëshmitar refuzon, pastaj kjo është një çështje tjetër. Un kam dëshirë që njerëzit me qytetari, me etik, të
të na dëgjojnë deri në fund, të fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor. Ka mundësi që të përfundoj me pyetje dhe unë do t'ju dëgjoj, ju do më dëgjoni. Në cilën nen të librit qytetaris i thuhet tjetrit në publik po aktron? Në çat drejtë. Për shkak. Në çat drejtë i thuhet tjetrit po aktron? Un kam disa pyetje të tjera zotë dëshmitar. Kam disa pyetje të tjera. Babu, juve, un nuk bëra asnjë koment un, për komentet tuaja. Ju lutem, kam dëshirë që të fokusohem këtu tek pyetjet. Atëherë të bëjmë një do të bëjmë se un kam marrë për lekët këtu, e kupton? Jam shumë interesuar për punën e lekëve. Dhe un dua që të jap të gjithë mundësinë të bëj gjithë pyetjet dhe do rri këtu jo 50 pyetje, po 550 pyetje. Por, duke qënë se nuk jam nga ta që të rigjem kolaj nga fjala ime, po ju them në sytë gjithë këtyre këtu, që jam gati t'ja u jap dhe një shans tjetër me i kusht. Juve nuk më ndërprisni për asnjë arsye, nuk komentoni për asnjë arsye për gjigjen time, unë do t'jem brënda objektit, sa herë që ju do t'jeni brënda objektit, në moment në parë, që ju do bëni komente të natyrës inkuizicionale apo të natyrës kooperativiste, unë do ndërpres komunikimin me ju. Kështu që bëni pyetjet, po bëni shpjegimin tuaj, po mos më thoni jo afera, jo zbulimi, jo sa po doli kjo, jo sa po u provua kjo, se ju s'keni provuar asgjë. Ju thjesht keni marrë dëshmitarët, keni opinionin tuaj, mblidhni nga përgjigjet argumentet në fund fare. Kur të bëni raportin, ju thoni, ju nxirrni ato që mendoni që keni provuar dhe kaq. Po ju s'mund thoni sapo u provua kjo, sapo do, çfarë sapo i bëni breaking news. Tash i le FFZ-u to. Të lutem shumë. Le FFZ-u mos i marrin FFZ-u tash i atë për cilën jeton. Atëherë vazhdojmë me pyetjet zonjë dëshmitar? Jam gati, po them me këtë kusht zonja kryetare, juve të respektoni ligjin dhe të respektoni integritetin e dëshmitarit. Keni cënuar integritetin e të gjithë dëshmitarve me aq sa kam ndjek unë komisionin nga i pari ke i fundit, e keni cënuar në vimësi duke u sjell në mënyrë inkuizicionale. Zoti Boçi për procedurë. Ndërkohë që çuditërisht ose fatmirësisht nuk e ka bërë këtë gjë askush tjetër nga çka kam ndjekur. Është normale që një koment bëhet një mund të ketë një moment që mund të thuash diçka më shumë, po kjo histori kështu, rri përpara sikur të ka sjell këtu. Ju dëgjuam zoti Boçi për proces këtu, po jemi. Kështu që un jam gati ta vazhdoj përgjigjen për 100 milionshin, se jo, ishim në procedurë, s'ka problem. Faleminderit kryetare. Tani këto interpretimet që se cili do bëj pyetje, po normal se ju bini vetë brenda me këmbët e juaja. Nuk tha që s'do bëj pyetje kryetarja, ka drejtën e saj si antare komisioni, se bëm 51 apo un bëj 101 nuk ka rëndësi fare. S'ka rëndësi. Po, kjo s'ka rëndësi. Dhe ka një gjë që duhet ta sqarojmë. Ktu nuk jemi në seancë dëgjimore që të ketë komente gjata, interpretime, ndërhyrje. Normal që do ketë edhe ulje ngritje zëri, mos dalim tek pjesa subjektive e komunikimit. Do ketë se është normale, ka dhe nervozizëm dhe nuk duket në i gjë. Por ama, zoti kryeministër, lutem shumë. Por ama, këtu jemi në një komision specifik, është komision hetimor. Dhe dëshmitari është dëshmitar, pra nuk jemi seancë dëgjimore. Dhe dëshmitaris mund vej kushte para komisionit tani. Do përgjigje mund me këtë kusht, jo fare, asin loj kusht. Këtu s'ka kushte. Gjejmë mirë kuptimin, edhe kur ngrihet intonacioni, por edhe kur bëhen ofendime, jo unë zërin tënë se të gjoj dot, apo gjëra tila, e të gjon se të gjon dot, sot jetë dëshmitar. Në raset e tjera, parlament vinë kufje po deshe, po sot jetë dëshmitar. Dhe do e të gjosh. Pra, nga dyja palët mund ketë gjëra tila, por ama, mos ngatrojmë vëndet. Prandaj dhe Jorida me drejt thot zoti dëshmitar. Jeni dëshmitar, nuk e rëndësi. Nuk kam vërejtje për këtë unë. Sepse e bot në fillim, o dëshmitar, o kryeministër, o zoti Rama. Janë një etnitet, por jeni dëshmitar, sot shtohet. Ska si gjës, doja për shtre përgjigje, jo, një përgjigje. Jo, nuk një përgjigje. Kërë jo, të vazhdojmë, jemi një përgjigje, ju jeni përgjigjen tuaj. Jorida ka pyetjet e veta, ne kemi pyetjet tona. Ska pse vendosen kushte fare këtu.
Faleminderit. Jo, faleminderit. Jo, është e rëndësishme. E kishte për procedurë se kishte për replikë. E kuptova procedurën, po unë besoj që nuk ka nevojë që sipas komisionit hetimor se cili flasi për procedurë. Edhe pse është e rëndësishme se nuk duhet, jo, është e rëndësishme se s'do t'i kthehemi më tjetër. Unë kërkoj teknikës, ju lutem të na ndihmoj që të mos kemi mbi vendosje mikrofonash. Kjo bëhet me njerëzillëk, bëhet me teknikë. Patjetër. Është shumë e rëndësishme që t'i vëmë pikë atë, se nuk do merrem gjatë gjithkohës me kështu që morëm deri tani. Po. Pra, falenderoj zotin Boçi. Tani ky ka dhe atë e kajçik dhe atë atributin e palës tretë tash që futet dhe de pajton palët, po e ke, s'kemi çfarë bëjmë. Por e para herë un nuk isha un që thash zoti Rama, zoti u ishte. Ju lutem zoti Boçi, ta dëgjojmë meqense po. E dyta, un nuk kam asnjë pretendim tjetër dhe nuk vë asnjë kusht përveç se ligjin në kurizin tim për komisionet ndihmore. Këtu nuk e shkel dot njëri. Kurizin tim. Mund ta shkelni siç e keni shkel gjatë gjithkohës, ju personalisht se këta të tjerë unë të fakti nuk më ka rezultuar. Dhe mos haroni, është komisioni ndihmor, sigurisht. Po nuk është as prokurori, nuk është as gjykatë. Që të jemi të qartë. Kështu që patjetër që kur bëhet i pyetje, do një çik hapësir për të shpjeguar, për dënë arsyen pse u doli në këtë konkluzion, se tani për çam keni thirrë mua, dhe radhë mos më trisni, mund keni thirrë gjithë njerëz i keni pyetur për specifika, neni kaq, kjo haqja ajo, unë nuk merrem me këto. Unë jam këtu për t'i dalë për Zot revolucionit mjedisor dhe për t'u thënë gjërat në makro. Po, do vazhdojmë tek pyetja që bëra që para, jo, po. Do t'ju jap 100 milionë pra. Patjetër, ta dëgjojmë, ju lutem koleg. Ta dëgjojmë. Pra. Ta dëgjojmë, fokusohemi tek pyetja dhe mos ndërpresim. Fokusohemi tek 100 milionë, sepse shqyrtë pa. Faleminderit. Është një hap përpara nga 430 milionë u bën 100. Në rregull, tash i vim ke 100. 55.3 janë e kemi dakord. Dhurata tek Elbasani tek Fieri. Dhe janë, po bimë shtem tjetër ajo funksionon tani të vim. Po të vim tek edhe ti brut, tash po pse më ndryn? Janë financim direkt i buxhetit për ato që janë atje. Pastaj flasim si funksionojnë, si funksionojnë. Po janë atje, janë fabrika goxha të dukshme. Pjesa tjetër është patjetër financim i bashkisë, i bashkive po doni dhe i buxhetit shtetit, po nuk është për investimin, nuk është për kompaninë, është për shërbimin. Pse është për shërbimin? Sepse nuk qënë dot tonelave me plera tek dera e kujt do qoftë ndërmarje bashkiake, që është ndërmarje bashkiake normale, jo ndërmarje bashkiake si që kishim ne sharë, që ishte një katastrofë, apo ndërmarje me partneritet, apo ndërmarje private, i thuash meriti këto plera se unë s'paguj, do paguash 1.000. Dhe faktikisht, ne kemi këtu të bëjmë me këto para, të cilat ja këtu janë, unë i kam 36.9 zonja tabaku, nuk e di sa ju këto Tiranës. Pastaj duke shtuar edhe tjerat, po marr mirë qen aritmetikën tuaj në rast për t'ju treguar se sa shumë jam i gatshëm për bashkëpunim, se e kuptoni vetë që kjo aritmetika problemet janë të mëdha. Dhe kemi çmimin që paguhem për ton. Paguajmë një çmim për ton 29 euro. Këtu në këtë lëmsh që u bë tani, duhet jetë me siguri edhe një letër krahasuese e çmimeve për ton që paguhen për të njëjtin shërbim në vende të tjera. Shpresoj ma gjejnë, po nuk ka rëndësi. Po. Jo, do me thënë, këto para, mirë, mund do dali prapë. Këto para janë për shërbimin. Nuk janë para që i ka marë, do me thënë, nuk janë para që i ka marë kompania, nuk janë para që i ka marë organizata kriminale, janë para që i jep qeveria mbështetje dhe bashkitë vën aq sa vën, tani mund mos e hym shifra, po flas për principin, pa rritur taksat mëtutje
për qytetarët për shërbimin 29 euro. Ju kujtoj, është thënë dhe sërthënë, ju kujtoj që qeveria e më pashme, qeverisë më pashme, më sakt, i është kërkuar nga bashkia e Tiranës, që për shërbimin e pastrimit, nuk po ju komendit, por Sharra dije që ishte një katastrofë, e bën dhe ata që ishin atje, nuk e di ai. Po ju them çmimin, pra, po fokusohet ke përgjigje, po çmimin po flas, pra. Po si tani, po pse më ndyrin, po prap po bën. Po më lër pra atë. Po pra deri në fund, pra. Po 100 milion që po flas. Se s'ka 100 milion, ky është thelbi. Pra 55-a është tjetër, 36.9-a plus ato që shtuat ju të dursit të Kavajës, që ashtuat, janë tjetër. Këto janë para që paguhen ditë për ditë dhe që janë arsyeja pse Tirana sot është e pastër. Janë arsyeja pse dursi sot merë frimlirisht. Janë arsyeja pse sot nuk i kemi ekranet e televizorve plot me plera këtu, plera atje në Durrës. Janë arsyeja pse komunitetet në Durrës, po pse kuptohet, çka kuptohet, të shpashdojmë pra... Po mi më mletë mbaroj se s'kam mbaruar, më qa kuptove, më smut, po qa kompromisi do bëjmë, po pse s'mund vazhdojmë, mund vazhdojmë deri pas nesër, unë këtu jam, po mletë mbaroj, po për qmijin për flasim, se duhet ta dinë shqiptarë, që do me thërë, se i keni qmëndu këtë milet me shifra. Ju dëgjova me shumë interes, ju dëgjova. Ju lutem, faleminderit. Por këtu nuk është puna çfarë dëgjoni ju. Gjatë qeverisjes tuaj. Këtu është çështja çfarë dëgjoni ju. Këtu çështja çfarë dëgjojnë gjithë antarët e komisionit. Këtu çështja çfarë dëgjojnë ata që na vijnë. Shumë drejt. Si se po prapë kthehemi ke njëta gjë, po bëjmë luftë. Atëherë kthehemi këtu. Tek fondet buxhetore. Gjatë qeverisjes tuaj, a ka projekte të tjera që kanë mobilizuar fonde të ngjashme? Në qoftë se ju kujtohet, kush janë ato? Si keni ndjekur ato në punën tuaj të përditshme? Që dhe me thënë kjo se nuk e kuptova pytjen? Tani kemi hartu tu për impiantet? Po që janë këto, a ka tjera, s'ka tjera? O zonjë, po ju dëgjoj... unë ka marrë për leket, nuk ka marrë për të tjera. Për leket ka marrë dhe unë këtu. Gjithë interesi qytetarëve është për leket. Ku janë 430 milionet, pra mi thuj ku janë, shkretën, ku janë? Pa tjetër do arrim atje 430 milionë që dërë në fond. Ashtu mund të arrim dhe në 450 miliardë ne. Unë po të them që ka këto janë para. Ka projekte të tjera të cilët kanë angazhuar fonde buxhetore të tilla nga pushteti qendror ose lokal. Qa pyetje është kjo? A ka tjera? Të tjera qëfar? A ka projekte të tjera të ngjashme që kanë mobilizuar fonde të tilla nga buxheti i shtetit që janë në zbatim apo janë në përfundim? Ku? Në Republikën e Shqipërisë, për cilën juve jeni kryeministër. Në Republikën e Shqipërisë ka gjithë ato vepra që po bëhen përmjetisë. Unë do t'i kërkoja, ju lutem, teknikës, nuk mundet që të fiket mikrofoni im dhe i dëshmitarit të mbahet hapur. Unë bëj një pyetje, unë ju dëgjoj me shumë njerëzillëk, siç thatë ju. Unë do t'ju kërkoja që të silleni me qytetari në këtë komision. Si ju kam ofenduar, mos më ofendoni. Fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor. Çfarë vendimi se na bëre tashi? Sa dhe si i keni ndjekur projektet e inceneratorëve në zbatimin e tyre gjatë aktivitetit tuaj si kryeministër vitet e fundit që në momentin kur janë nënshkruar këto kontrata koncesionare? Si ishte sa dhe si? Sa dhe si i kam ndjekur? Ishte pyetja se kuptova. Se nuk e di çfarë jam të pyetë, po hajde më çfarë është? Sa dhe si i kam ndjekur inceneratorët? Pyetjet mund të mos ju pëlqejnë, por unë besoj se kuptova më zonë. Ishte ndoshta shumë e thellë. Sa në kohë i keni ndjekur dhe si i keni ndjekur këto projekte në detyrën tuaj si kryeministër gjatë viteve të fundit që në momentin kur janë nënshkruar këto kontrata? Faleminderit. Ashtu siç kam ndjekur dhe ndjek projekte deri në detaje që është e kotë të shpjegoj këtu, sa mendja nuk ja u ha. Ditën dhe natën, por jo si inxhinier, jo si supervizor, jo si teknik, por si njeriu që kërkon që punët të bëhen shpejt, të bëhen mirë, që të punohet e tjerët, i kam ndjek sa të duash. Statistika kuantifikoj të, sa herë kam vajti kam parë, sa herë kam pyetur si po shkon puna, sa herë kam thënë vazhdoni më shpejt, sa herë këto nuk i kam matur, po e bëj me të gjitha projektet dhe ta bëj me të gjitha projektet. Kjo është detyra ime.
Faleminderit. Ja ndjek brazë, nuk flet gjumë, ky është problemi. Faleminderit. Po. A jeni ndjeni të faktit që dy prej inceneratorëve sot nuk funksionojnë dhe nuk e kryen funksionin e incenerimit, kryen funksionet të trajtimit të mbetjeve dhe landfillit, ndërkohë që inceneratori i Elbasanit, ashtu siç kanë deklaruar dëshmitar në këtë komision, është i fikur? Ai ky është opinion, kush fakt. Dhe ky është një opinion i cili bazohet sigurisht në një pjesë të vërtetës, por gjysmë të vërtetat janë këto njerëz më të mëdha. Sepse ju e dini të gjitha, apo bëni sikur se dini, ndërtimi i këtyre veprave komplekse ka pasur problematikat e veta, por faktikisht Elbasani është një vepër që ka folur vetë edhe me punën që ka bërë, teknikalitetet e prodhimit energjisë, futjes drejt dhe mos futjes në rrjet, këto nuk më takojt mua, keni pas të tjerë që ju kanë dhënë përgjigje dhe unë i qëndroj 100% atyre përgjigjeve, se të njëjtë shpjegimi kam dëgjuar dhe unë kur kam pyetur, jo për arsye hetimesh, por për të kuptuar ore çfarë bëhet, çfarë s'bëhet. Fieri ka pasur një tjetër trajektore. Sepse Fieri radh parë një herë ka qenë një projekt i luftuar, po jo i luftuar me propagandë, i luftuar me trupa. Janë vendosur trupa për t'i thënë njerëzve që ndaloni ardhjen e gjithë plerave të botës në Fier. Dhe u humb nuk e di sa kohë. Është bërë ndryshimi vendit e tjerë e tjerë, kështu që këto projekte janë një nga krenarit e mia si kryeministër, kjo nuk ka pikë dyshimi. Pastaj këto punojnë, sa s'punojnë e tjerë, janë çështje që kërkojnë vëmendje të madhe për t'i parë teknikisht, në mënyrë që se thuash që tani është bërë një investim dhe ajo s'punon, është e rëndë. Kupton? Dhe keq kuptohet. Ndërkohë që në Elbasan, po të pyesësh një qytetar thonë, ore, ajo kodra atje që na mbyste për ditë nuk është bë. Domethënë që procesi kryhet. Një pjesë e procesit ka problematikën e vet, ju këtë e dini, unë nuk kam çfarë të them tjetër përveç asaj që ju dini. Ose që keni dëgjuar të paktën se pastaj a keni kuptuar, se keni kuptuar, kjo është temë tjetër. Faleminderit. A jeni në dieni të faktit që këto tre procedura për këto tre incenerator janë fituar nga i njëjti grup kompanish? Procedurat të zonja dhe bakun këndër shtrimin tim mund të fitohen nga i njëjti grup, mund të fitohen nga 2, nga 3, nga 7 grupe. Kjo nuk është puna e kryeministrit dhe nuk hyn në gjërat që unë realisht kam në i dëshirë të merem. Unë dua punën, dua rezultatin. Pastaj, proceset e brëndshme për të realizuar punën dhe për të arritur rezultatin është një zinxhir i tërë njerëzish që siç e tregoi për gjithë ata që duan të dëgjojnë, ky komision kanë funksionuar dhe kanë kryer detyrat e tyre. Nëse dikush në këtë proces dhe në këtë hallka për te detyrës ka bërë nga ato gjërat që s'duhet, prandaj kemi bërë reformën drejtësi, shumë e thjeshtë. A jeni në dieni që tre procedura të ndryshme, dy për Elbasanin dhe Fierin me një procedurë e ndryshme nga ajo me qytetin e Tiranës, janë fituar nga i njëjti grup kompanish, dy prej të cilëve sot janë në kërkim? Ishte, besoj, pyetje e bërë pa pas parasysh përgjigjen e pyetjes më parshme, po unë ju përgjigja pyetjes më parshme, që në basë ju modifikoni çik ato pyetjet se janë bërë pa pas parasysh ato përgjigje mund. Në qofë se të ti bëni, i bëni, unë nuk merem me procedura, s'merem me procedura, se nuk është puna ime të merrem procedura, nuk më ngarkon as kushtetuta, as ligji, as pasioni im nuk janë procedurat, as nuk më interesojnë fare, që të jemi të qartë, kam shumë besim tek gjithë strukturat, tek njerëzit që kanë detyrë të bëjnë, dhe mua më duhet, çfarë do bëjmë? Do pastrojmë Shqipërinë, po. Si do ta pastrojmë? Pse do ta pastrojmë? Për diet pse? Si ja pastaj është pjesë ku hyn të tjerët. Kështu, dhe pastaj o burra për para të pastrojmë Shqipërinë. Dhe rrugët për pastrimin dalin dhe këto problematikat që i konfrontojmë bashkarisht, kuptohet, siç kemi konfrontuar dhe plerat në për Shqipëri.
Pyetja ishte e ndryshme, po ndoshta se dëgjua deri në fund, i fituar nga i njëti grup kompanish dy pronar prej cilve sot janë në kërkim. Dhe unë besoj që ju dëgjoni deri në fund. Referuar përgjigjes tuaj. Jo, më fal, këtë punë se kjo puna e kërkimit është pak si problem kur shtrohet kështu. Sepse duhet sqaruar për çfarë janë kërkim. Janë kërkim se kanë marr këto 430 milionë eurot dhe i kanë çuar diku edhe atje presin që të shkojmë dhe ne dhe t'i ndajmë, apo janë në kërkim sepse në bazë të hetimeve të organit akuzës dyshohet se kanë hyrë në një marrëdhënie korruptive me një ish-ministër. Janë dy gjëra ndryshme. Janë shumë të ndryshme këto. Ata nuk janë në kërkim se kanë marrë 430 milionë euro edhe kanë. Nuk ishte kjo pyetja ime. Nuk ishte kjo. Që, isha shumë e qartë në pyetjen time. Jam në dieni që ka dy persona në kërkim dhe jam shumë i lumtur që reforma drejtësi po funksionon, që gjërat pak nga pak po ndahen, sepse kur kam thënë që të majtë të djathtë, nuk kam bërë propagandë. Dhe nëse kur unë them do bëjmë këtë, do angazhohet një skuadrë e tërë, dhe dikush ka skuadra diku, përveç se bën atë, unë me Lefter Kohën kam punuar shumë mirë, që t'jemi qartë. Lutem, po nuk ju pyta për këtë, do arrim të pytja dhe... Do arrim të Lefter Kohën, mirë, drejt. Unë po ju dëgjoj me shumë njerëzilik. Ju lutem, më lëni që të përfundoj pytjet. Ju lutem, atëherë, përfundojmë logjikën e pytjeve për këtë grup që lidhet me administratorët. Interesi besoj që është publik. Ashtu siç e pranuat dhe ju ndiqni të gjitha projektet, that, kujdeseni që ato të përfundojnë, kujdeseni që ato të zbatohet. Prandaj dhe pyetja ime ishte, a keni dieni për procedurat që janë të njëjta nga i grup, nga i njëti grup administratorësh? Ju falënderoj për përgjigjen. A jeni në dieni që organi akuzës ka hapur një hetim për çështjen për cilën është ngritur ky komision hetimor? A jeni ndjeni që buxheti i shtetit vazhdon i paguan inceneratorin trajtimit të mbetjeve në qytetin e Fierit, por njëkohësisht edhe atë të qytetit të Tiranës, pavarësisht se këto jo janë duke u gjykuar? Jam në ndjeni, sigurisht. Jeni në ndjeni edhe të këtij fakti. Faleminderit. Sepse jeni, jo mfal, tani, thua jam në ndjeni, jemi rregull, kum thua pastaj sepse këto janë duke u gjykuar, prap i hedh një hije pyetjes. Dhe unë ti përgjigjem. Nuk ka rëndësi, ato nuk janë duke u gjykuar, ato janë duke u hetuar. Dhe për sa kohë nuk kemi asnjë vendim nga organet përkatëse, vazhdon kontrata. Shumë thjesht. Gjëra të thjeshta të punëve të shtetit, zonja Tabaku. Pa tjetër, të kishim kaq shumë gjërat thjeshta me persona në kërkim. A jeni ndjeni të faktit që sot po flasim për të njëjtët njerëz, të njëjtat kompani, e njëjta narrativ, problemi madh i plerave, duhet zgjidhje emergjente, do prodhojnë energji elektrike, po përdoret po në Zimbabwe, po nga të njëjtët persona? Nuk e di çfarë suksesesh ka arritur Zimbabwe në këtë fushë. Në fakt, unë jam lidhur me Ruandën, është e vërtetë. Sepse Ruanda ka pas një histori të jashtëzakonshme suksesi me ndalimin e plastikës dhe kam bërë një takim me presidentin e Ruandës. Po, në qoftë se nuk keni dieni për këtë rast që mora unë parasysh, ju lutem. Mos e shkel se ikë. Më lër të jap përgjigje. Më lërë t'ja përgjigje, sepse pytjen e bëre këto suksese të arit. Gjdo pytje i të t'i vësh nuancë, do marrë përgjigjen me nuancë. Pa tjetër, ndalo të maroj. Pra, me Ruandë, me presidentin Ruandës kemi folur dhe me Ruandën kemi një bashkëpunim që shpresoj t'a fuqizojmë të natyrës së marjes së mëndjes, se si e kanë realizua ta heqjen e plastikës, se është bërë një shëmbull botëror, mund t'a shifri për në qëse keni kursitet. Për Zimbabwe nuk jam në dieni se ku janë me këtë, por do t'a shoh me interese dhe Zimbabwe nëse kanë bërë në një gjë dhe ata të kësaj natyre. Afrika ka esur shumë në këtë periudhë dhe ne do të kryojmë shumë lidhje dhe me Afrikën në vijim.
Pyetja lidhej me fonde publike të cilat janë përdorur nga pronarët e tre kompanive publik, që kanë fituar inceneratorin dhe janë investuar në shtetin e Zimbabwes. Fonde publike në Zimbabwe? Po, nuk e dëgjua deri në fund e paraqyqoni përgjigjen. Jo, po, fonde publike në Zimbabwe. Jo, nuk e dëgjua deri në fund e paraqyqoni përgjigjen. E paraqyqoni. Ju lutem, a keni dieni që tre pronarët e tre kompanive inceneratore kanë ngritur të njëjtën skem në Zimbabwe dhe janë duke investuar të tre inceneratorëve, siç e kanë bërë në Shqipëri, edhe në Zimbabwe dhe janë duke investuar në incinerator në shtetin e Zimbabwes me fonde të cilat i kanë marrë nga kontrata publike në shtetin e Shqipërisë. Ah, jo, kjo është shumë interesante. Nga e nxirrni ju këtë, sepse do të më tregoni një dokument që buxheti i shtetit shqiptar paska financuar përmes kompanisë në Zimbabwe. Jo, do të më tregoni një dokument. Jo, duhet të ndjepni një dokument se ky është opinion, ose një opinion shumë guximtar, po themi, në aspektin e fantazisë, po unë nuk kuptoj kush lidhja. Unë di që ne kemi të investuara 55.3 milion për fierin dhe për Elbasanin dhe kaq. Tani se me këto 55.3 është ndërtuar impianti në Elbasan, është ndërtuar impianti në Fier, dhe po ndërtohet edhe një impiant në Zimbabwe, mbase po do më dukej shumë e pamundur, se nuk besoj se dalin llogarit. Megjithatë, nuk kam dieni për këtë, do ta shoh me shumë interes. Ju lutem mikrofonin. Po, fal. Gjatë analizës së fakteve dhe provave që ky komision hetimor ka mbledhur, të tre kompanitë që kanë aplikuar për të tre kontratat publike, Elbasani dhe Fieri me të njëjtën formulë, Tirana me të njëjtën formulë, ka rezultuar që nuk i kanë pasur kapitalin për të investuar në këto projekte. Këtu i referohemi dokumentave zyrtarë që kompania ka paraqitur gjatë procesit të aplikimit për këtë procedurë, por njëkohësisht i referohemi dhe tre kredive bankare të cilat kompania ka marrë, për cilat ne kemi barën siguruese, dokumentin e marrëveshjes së barrës siguruese, të cilat janë vendosur në cilësinë e provave për këtë komision nga kompania, po njëkohësisht edhe nga organet të tjera shtetërore. Në momentin që këto tre kontrata janë marrë nga këto tre kompani, nuk i kanë pasur fondet e disponueshme për të aplikuar në këto tre projekte. Me këtë lidhej pikërisht pyetja që unë ju bëra pak më përpara dhe i referohesha fondeve publike. A ju kanë informuar vartësit tuaj që në momentin e aplikimit këto kompani nuk e kanë pasur kapitalin për të investuar në këto tre projekte? Zëre Bagu, unë, si që ju edhe thatë në momentet e parat mbledhjes, kam informim të ndryshëm, por për shkak detyrës, jam shumë i disiplinuar në mësimin e gjërave për cilat flas. Nuk flas për gjëra që nuk i di, përgatitem shumë mirë kur duhet flas, po jo për të folur, përgatitem shumë mirë për ditën se për çfarë bëhet fjalë. Dhe kam dëgjuar hera herës në periudha të ndryshme këtë punën e kapitaleve, kjo s'ka kapitale, ai s'ka kapitale, këta s'kan kapitale, madje kam dëgjuar së fundmi që edhe kompania që ka marrë për si për dhe për me cilin për negociojnë për portën e Durrësit nuk ka lek. Dhe kam mësuar që këto janë gjitha interpretime që i bëjnë qeshin njerëzit e kapitaleve. Kjo është në parim. Përsa i përket konkretisht, jo, nuk në kanë vënë në dieni për këtë, dhe besoj unë, për derisa së më kam vënë dieni për diçka të tillë, ky është një interpretim që ju bëni, është një leximi juaj i ekonomisë, i juaj jo personalisht, por i kujdo që mendon kështu, ndërkohë që përgjigjen për këtë pyetje me siguri e keni pasur nga ata të cilët janë marrë drejt për drejt me këtë aspekt të projektit. Unë kur merrem me projektet, nuk merrem me këto pjesë. Këto nuk janë pjesët e mia. Unë
dua punën në teren. Unë dua gjërat bëhet. Pastaj, si bëhet, janë shumë të tjerë bashkë me mua. Nuk është se është një person që i bënd gjitha si kundër thuet. Kështu që për kundrazi. Nderoj, pra nuk keni pasur dieni për këtë fakt. Këto projekte fillimisht që janë konceptuar si projekte që zhvilloheshin nga privati me buxhet publik. Pse nuk i zhvilluat si prokurime? Nuk ishin fondet e disponueshme në buxhetin e shtetit? Dhe të pagu edhe herë, unë jam kryeministri. Nuk di në atributet e kryeministrit, kushtetuese, ligjore, apo edhe atribute tradicionale që kryeministrit merret me prokurime, apo me çfarë lloj prokurimi, apo si janë këto punë mia fare. Me librin. Urdhëro? Me librin. Te lepuri? Po, te lekët. Me librin. Te lekët. Te lekët. Po patjetër. Aty është lepuri. Lepuri i madh që i keni futur në bark njerëzve. Aty e keni. Vitin e një për i Ruandë. Ju lutem, zoti Bushati. Zoti Bushati, ju lutem. Vitin e një nga Ruanda, pas e hapës. Zoti Bushati, ju lutem. Nuk merret me këtë çështje të procedurave, ju lutem. Nuk, po. Nëse juve ju lutem. Nëse juve, ndërkohë. Ju lutem. Jo, dhe një gjë që po. Për ta pasur parasysh. Po un kam shumë gjëra parasysh, po un jo, e mora përgjigjen jo, po, për procedurat. Për ta pasur parasysh për procedurën, po një gjë që u diskutua për më parë, mbas e vjen më mbrapa 100 milionë që juaj prap nuk figuron. Po. Se un e u dhash tash, un di Tiranën. Un di Tiranën, por të tjerat nuk i di, mbi më nuk del llogaria, është po. Më pak. Po, kaq. Do arrim, e besoj këta 130 deri në fund edhe këtu. Është më pak. Forma, ju lutem për mikrofonin. Forma e zhvillimit të një projekti nga privati me çelësa në dorë, quhen kontratat koncesionare, të paktën për Impjatin, Elbasanin dhe të Fierit, mund të zhvillohej nga çdo privat. Midis 7 miliard banorëve të globit, çfarë ju bindi që Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugallia ishin tre personat që mund t'i zbatonin këto projekte. Në gjykimin tuaj, në ushtrinë e njerëzve që punojnë për kryeministrin, që merren me procedura, me akte administrative, me analizë të kapitalit financiar, por njëkohësisht dhe me të gjithë procedurën e ndjekur nga fillimi deri në fund. Çfarë mendoni që i ka bindur, që i kanë çuar kryeministrit të vendit këto tre projekte? Para një herë kryeministrit të vendit nuk e ka ardhur fare në tavolin asgjë e tillë, se nuk kap se t'i vi, nuk duhet t'i vi, dhe e përsëris që pyetjet janë ndërtuar pavarësisht çfarë them unë, sepse unë po i përgjigjem dhe po them që këto janë procese të ndara, dhe se çfarë i bindi, dhe pastaj pyetja që çfarë mendoj unë se i ka bindur ata, është pak e vështirë ta them çfarë mendoj unë se i ka bindur ata, po unë mendoj që ata kanë drejtë, ju e keni gabim. Kaq. Faleminderit. Pse gjykoni që shteti shqiptar nuk e zhvilloi vetë këtë projekt? Pse nuk ia lat dikujt tjetër që ishte i përfshirë në menaxhimin e mbetjeve, në procesin e trajtimit të impianteve të mbetjeve? Pse gjykoni që u zgjodhën tre kompani që nuk kishin eksperiencë? Së me dhe pagu tani ju jeni në drejtën tuaj që të vazhdojnë të bëni pytje që ma hamëndja nuk t'inglojnë miras në publik se duke në pak si absurde. Po unë e kam përgjigjen në majtë gjuhës, po të da mbaj për të respektuar edhe fjallën që dhash. Kështu që nuk do përgjigjem si unë, po të përgjigjem si unë dëshmitar, kështu që nuk kam asnjë opinion për këtë. Se kam majtë hundës përgjigjen, pse nuk e bëm me ata që kishin eksperiencë këtu. Se që lidhe, e pare jërë që po të përsëris që unë s'kam lidhe fare, sepse detyra ime nuk është e tillë, jo, por jam 100% dakord me gjithë procedurat që kam bërë tjerë që t'jemi të qartë. Dhe i vlerësoj shumë, dhe përfitoj nga rastit ju them dhe disave që kanë ardhë këtu nga nivellet më tulta që i keni trajtuar ju personalisht, sigurishin për pare inkuzicionit, që më vjen keq që ka ndodhur kjo. Dhe pastaj, si mund ta bënim ne me burimet brëndshme, e kam përgjigjen më gjuhës, por nuk dua t'ju jap zonja Tabaku se keni qenë në Bashkinë e Tiranës. Faleminderit. Po. Faleminderit zoti Rama, unë besoj nuk po ju gjykoj fare për përgjigjet, mos gjykoni dhe ju pyetjet.
Nuk po ju ndërpres, bëm një kompromis, mos ndërpresim çdo pyetje ose çdo përgjigje. Projektet e inceneratorëve kanë gjallur një debat të fortë publik, por njëkohësisht dhe akuza për korrupsion, ashtu siç u përmend deri më tani. Keni menduar ndonjëherë që këto akuza kanë qenë të vërteta? A keni angazhuar ndonjëherë ndonjë nga strukturat tuaja që ti verifikonte këto akuza? A i keni pytur ndonjëherë ministrat, personat e përfshirë, a janë akuzat me bazë reale, apo janë thjesht akuzat të përgjithshme që mund bëhen për qeverisjen? Shpresoj të m'jepni pak kohë për këtë, se është pyetje shumë interesante. Realisht. Më ndërpret një nga përgjithjet që po jep janë fillim, ka një shprehje që thot mishi është i dobët. Që do thot njeriu vjet në sprova dhe sprova e pushtetit është sprova më e fortë. Sepse pushteti ka shumë tundime. Që do thot që ajo që unë si kryeministër bëj duke pas parasysh këtë është që i referohem asaj që bëhet në dritën e diellit. Çfarë gjithë secili mund të mendoj gabimisht se mund ta bëj në përskuta duke shfrytzuar pozicionin që ka në dritën e diellit, është një çështje që e ka gryer shumë këtë vend. Dhe për këtë arsye unë kam dashur me pasion reformën drejtësi, dhe për këtë arsye dua reformën drejtësi, dhe për këtë arsye unë ndryshe nga çfarë mendojnë të tjerët, mund të mendojnë, ndoshta thonë, nuk i ndaj njerëzit në të majtë dhe në djathë kur vjen puna për të përballur me akuzat e organit të akuzës, që të jemi të qartë. Kështu që çfarë kam bërë unë, patjetër që i kam dëgjuar dhe çfarë akuzash kam dëgjuar unë, kam dëgjuar akuzat tuaja. Dhe kam dëgjuar 430 milion euro, sigurisht që jam alarmuar. Jo, po jo, prit, do vim më vetë, më thepra, çka ke bërë se duhet dalë, jo do vim pa tjetër, po prit, vi unë njërë se nuk do vim të dy bashkë. A, ashtu, akuzat tua ja kam dëgjuar dhe 430 milion euro, jam alarmuar, kam vën alarmin, more nuk ka 430 milion euro, nuk ekzistojnë. Dhe kam thënë, more, çfarë bëhet atje, kam shkuar, unë dëgjoj ju këtej, shko me vrap atje. Atje, plerat, mbliden, trajtohen, bëhen. Tashi, nëse dikush, cili do qoftë, se tash, me ministrin e mjedisit kam punuar shumë mirë, kur nuk më ka folur mua për skuta, e kur nuk i kam thënë që bëhet në për skuta, sepse kemi punuar për projektin. Nëse ato për cilat ai dyshohet janë të vërteta apo jo deri në fund, atë e cakton tjetër kush. Ndërsa problemi që kemi ne këtu është akuzat që keni bërë ju. Këto janë problemi jonë këtu. Akuzat që keni bërë ju, akuza për një grup të strukturuar kriminal. Tani ju unë kam mbledhur grupin kriminal. Edhe i kishit këtu ata që keni përmendur, flas për ministrat. Dhe po ju them që 100 herë të ktheheshim mbrapa, 100 herë do e kishim bërë këtë punë, sepse sot marrin frym Fieri, Elbasani, Durrësi, Shijaku, Librazhdi, gjithë ato bashki marrin frym, merr frym Tirana, e kupton? Kështu tani çfarë për çfarë më pyet mua, nuk e di, megjithatë e kuptoj që ju bëni pyetjet tuaja, unë ja përgjigjem mia. Dhe kjo ishte përgjigje ime për momentin, sepse duhet kthehemi prapë. Ka rënë 100 milion që zona Tabaku ka vajtur tani 86 milion euro, e kupton? Tani këto 86 milion euro dhe me impjante dhe me përpunim dhe me çmimin 29 euro, ndërkohë që çmimin për ton Greqia e ka 60 euro, Spanja e ka 47, Polonia e ka 46, po them Franca 152, ju e kishit çmimin 37 në plan,
Tani me të gjitha këto që të ketë investime edhe në Zimbabwe me lekë të shqiptarëve, kjo është diçka që ju duhet ta shpjegoni, kupton se është shumë e madhe kjo. Një kompromis për fjalën, ne bëm një kompromis për fjalën, po unë nuk besoj që duhet ta ta ndikoj fakti që ju po shkruani edhe unë mora çim më shumë kohë se nuk ku ndikova psikologjikisht në shikim. Po, unë ju nuk po ju ndërpres në asnjë rast, po nuk mund t'i kthehemi pyetjeve para 20 pyetjeve ndërkohë që po. Pyetja e radhës është, ju jeni interesuar për 430 milionerëshin, si është, ku është, por nuk jeni interesuar për pronarët. Ndërkohë që e dëgjova me shumë interes për gjigjen tuaj, që i keni dëgjuar të gjitha akuzat me radhë që janë bërë ndër vite për këtë çështje, jeni interesuar për këto akuza tek personat, a është më tek strukturat, personat përgjegjëse për të zbatuar këtë projekt, për të zbatuar këtë projekt. Në qoftë se gjykoni që këto akuza kanë qenë të rreme, atëherë pse keni nisur, shteti shqiptar ka nisur një inspektim, po thuaj se 2 vite më parë për këtë çështje? Ju jam shumë falenderus për këtë pyetje, sepse më jep mundësinë që përmes jush bashkarisht t'ju themi shqiptarëve që qeveria ime nuk është grupi i strukturuar i një njeriu. Në qeverinë time institucionet që varen nga pushteti ekzekutiv respektohen në punën dhe dinjitetin e tyre. Imaginoni ju që të ishte një grup i strukturuar kriminal dhe të dilte një sekretar i përgjithshëm i Ministrisë së Financave të bënte inspektim financiar. Imaginoni se do të ndodhte aty. Faktikisht inspektimi është bërë siç janë bërë 10 inspektime financiare në 2017-ën, 10 në 2019-ën, 12 në 2019-ën, 11 në 2020-ën, inspektime financiare që nuk i përcaktoj unë, nuk bëhet me miratimin tim, nuk pyetë mund fare për dijenin tuaj se a duhet inspektuar, s'duhet inspektuar, sepse kështu e kuptoj unë punën e kryeministit të Shqipërisë dhe punën e qeverisë time. Kështu që inspektimi është bërë brenda gjithë pavarësisë së atij institucioni dhe ky është një shembull tipik se si funksionon qeveria ime. Besoj që jeni informuar dhe për ligjin për inspektimin financiar, për arsyet se pse nis një inspektim financiar. Inspektimi financiar nis për disa raste specifike në të cilat ka akuza konkrete për korrupsion. Inspektimi financiar nuk është një audit normal i financave publike, nuk është një audit rutin, ashtu si që bën kontroli lartë i shtetit, por është specifikisht në rastin kur ka akuza konkrete. Nis me një herë mbasi është kryer një investigim i parë, dhe më pas ngrihet një grup që në rastin konkret është ngritur nga Ministria e Financave përfaqësues kompanisë tre institucioneve të tjera, dhe në rastin e inspektimeve financiare besoj qeveria shqiptare merr masa të ndryshme nga ato inspektime rutin që mund të ndodhin me raportet e auditit, kontrollit lartë shtetit ose strukturave të tjera përgjegjëse në procesin e kontrollit financiar. Zëra Bagu, unë jam një njeri shumë i dhënë pas kinemas dhe një nga 5 filmat e mi më të preferuar të historisë kinemas është Rashomoni i Akira Kurosawës. Ju sugjeroj gjithë ta shohin. Është një film i erza. Jo, fokus shumë fokus vetëm është shumë për Rashomoni i Akira Kurosawës, ku katër persona që janë dëshmitar në të njëjtën ngjarje tregojnë katër ngjarje të ndryshme, shohin katër filma të ndryshëm. Mirë po, kjo është e kuptueshme në nivelin e perceptimit emocional në një ngjarje. Po tani të shohim filma të ndryshëm kur kemi përpara të njëjta dokumenta, kjo nuk shkon, sepse analfabetizmi juridik i ushqyer
nga qëllimi politik nuk na ndihmon që të merremi vesh se për çfarë flasim. Inspektimi financiar, zonja Tabaku, meri topalli, zonja Tabaku është e para kërkesë nga Presidenti i Republikës, e dyta nga kryeministri, e treta nga ministri i financave, katërta nga kontrolli i shtetit, nga titullar, nga të tjerë e të tjerë, dhe vendimi për fillimin e inspektimit merret nga sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave. Kështu që inspektimi financiar fillon kur ka informacione, kur ka shqetësime, kur ka akuza. Po pse pak akuza ka pasur, po vetëm ju sa keni folur për këtë, ata inspektorët financiar duhet ju bëjnë një dhuratë sepse i mbajtur me punë me shumë turne. Kështu që patjetër është bërë inspektimi dhe ajo që është rëndësishme është që inspektimi financiar është bërë në kushtet e pavarësisë plot, që tregon që këtu s'ka pasur asnjë grup strukturuar të asnjë lloj forme, s'ka pasur asnjë proces të ndikuar nga lart poshtë, por ka pasur një proces nga poshtë lart që ka ardhur deri në rezultatet që janë çlirimi i madh i këtyre zonave nga plehrat. Kjo është ju dëgjova me shumë vëmendje gjatë gjithë kohës dhe sigurisht ju that që kam ndjekur çështjen e incineratorëve ditë e natë me prioritet për arsyet që ju that dhe besoj që jeni interesuar kur keni dëgjuar akuzat për këto, nuk po i quaj afera, për këto kontrata koncesionare. Sot që kemi një ministër në burg dhe dy pronar të kompanive koncesionare të firmosura nga shteti shqiptar, Republika e Shqipërisë në Arrati, korrupsionin e gjykoni që ka ndodhur vetëm ke ky ministër? Gjykoni që ka përgjegjësi vetëm një ministër për firmosjen e vendimeve të këshillit ministrave të cilat vinë jo në personin tuaj, por në zyrën e kryeministrisë për të marrë një vendim? Edhe njërë tjetër, këtu nuk kemi të bëjmë me një akuz të ngritur në një ish ministri për në një procedur. Këtu kemi të bëjmë me një akuz të ngritur mbi bazën e dyshimeve si pasoj e një hetimi që ka nxjerrë në pah një marrëveshje korruptive si pas organit, do të tregoj drejtësia, një marrëveshje korruptive. Pra, është si ajo pjesa, dhe ju dini shumë mirë, jo nga eksperienca personale, sepse unë nuk mund të akuzoj askën, nuk e kam këtë kulturë, të akuzoj askën për asgjë nëse nuk shoh provat, po e dinë shumë mirë se si ndodh, apo jo. Kështu që jo se është e rëndësishme, është shumë e rëndësishme. Ashtu, po unë me ministrin e mjedisit të kohës, Lefter Kohën ka pasi bashkëpunim shumë të mirë. Edhe për këtë punë kemi folur vimësisht dhe ka qenë super i angazhuar si ministër për punën. Se çfarë ka bërë, nëse e ka bërë mbas shpinës së gjithë procesit qeverisës, se ky është një moment kur autoriteti shtetëror del nga procesi dhe bën një pit stop dhe bën një marrëdhënie ilegale me një komponent. Kjo nuk është një çështje që ka të bëjë me procesin dhe kjo nuk është një çështje që kryeministri mund ta marrë vesh duke folur. Përveç në rastin kur kryeministri është vetë pjesë. Atëherë po. Kur kryeministri është vetë pjesë, patjetër që e merr vesh. Jo e merr vesh, po ti do shkosh ti marrë sa ti sa unë. Por ky nuk është rasti me mua dhe ky nuk është rasti me mënyrën si funksionoi unë dhe si funksionon qeveria. Tash ju më thoni a ka ndonjë tjetër? Zonja Tabaku. Edhe ata që shkojnë falen shtysën një shtysë të madhe kanë mëkatet. Qeveria
qeverisja, jeta institucionale, jeta publike nuk është hapësira e ëngjëve, është hapësira e njerëzve. Dhe në këtë hapësirë ka njerëz që korruptohen, patjetër. Ka njerëz që inkriminohen, patjetër. Ajo që është e rëndësishme është sistemi që është kapur dhe ka prodhuar një afer, apo në këtë proces një njeri që duhet ta vërtetojë gjykata e ka bërë apo s'e ka bërë. Dhe këtu mbyllun pjesën time të pyetjes, duke ju thënë që kur më thoni që a mund të ketë të tjerë, kjo është një pyetje shumë e pakuptimt, se është si të bëj muhabet. Pse është njësoj si të pyesun juve për shkak, po a mundet, si mendoni ju? Si më jo prit, se është njësoj. Si mendoni ju për shembull? Si mendoni ju? Jo. Më fal, jo për ta, jo nuk e kam me tendencë, jam thjesht. Do të mos i pyetje që a mund të ketë të tjerë. Po ku diun, po a mund të ketë për shembull kandidat të kësaj, se nuk e di si quhet kjo partia që vjen me lek. Kështu dëgjoj. A mund të ketë, tash të pyes juve në partinë tuaj vjen me lek kandidatët, ju çfarë do të më thoni? Do më thoni që Zoti Rama. Pa, Zoti dëshmitar, ju lutem. Po diskutojmë jo, është po diskutojmë pyetjes. Patjetër. Po diskutojmë për një procedurë që është ngritur një akuzë nga organi hetimor. Nuk po diskutojmë këtu për një procedurë. Jo, ju lutem. Akuza, unë dëgjova. A mund ta përfundoj? Mund ta përfundoj? Të lutem. Atëre, po diskutojmë. Ajo që po them është akuza është për një marrëdhënie ekstra ligjore jashtë procesit. Nuk është akuza që është ndërtu procesi i tillë. Akuza është më vëllai, në këtë proces këta njerëz kanë marrë këtë gjë dhe ndërkohë këtij personi i kanë dhënë këto lekë. Tani këtu ka plot, se rruga kombit aty është. Po, shiko, bëni një komision dhe për rrugën e kombit, lutem. Tani fokusohemi këtu. Unë besoj që të rrisim seriozitetin edhe çështjes. Tash ju lutem. Po, e përfunduat e fikët mikrofonin. Ta vazhdoj pyetjen e radhës. Mlet të tashëroj se. Nuk i bëni ju pyetje, e dëgjova. Jo, s'duhet të kuptoj. E dëgjova, të lutem, fokusohemi këtu tani tek pyetjet e radhës. Këtu. Domethën. Ju lutem, nuk ka. Më fal, jo, është e rëndësishme. Po ju dëgjova pra shumë qartë. Po, jo, se s'është e qartë. Ju lutem, ju dëgjova shumë qartë. Jam i pakënaqur me përgjigjen. Këtë pyetje radhës ndoshta e përsëris dhe një herë pyetjen. Këtu bëhet fjalë për një akuzë të ngritur nga organi hetimor për çështjen për cilën është objekti këtij komisioni hetimor, që në vendimarrje nuk është përfshirë vetëm një ministër. Në vendimarrje është përfshirë një pjesë e strukturës administrative që kishte vendimarrje në këtë proces, për një procedurë e cila nuk ekziston ligj, ku dy ministra tuaj kanë thënë, e kanë miratuar në këtë komision, po dhe me shkresa zyrtare, që kjo procedur duhet miratuar, por ndërkohë që nuk ekziston të në ligj, dhe për një procedur që ka shkuar në zbatimin në një kontrate në gjykimin ton e përsëris në gjykimin ton abuzive. Unë ju kam dëgjuar dhe herë të tjera që keni folur për projekte madhore, për individ, për ish ministra si që ndjeni krenar. Ju kam dëgjuar shumë herë që jeni ndjerë krenar. Edhe në rastet të ngjashme për të cilat kanë përfunduar në organin e akuzës. Dhe nuk më vjen fare mirë që të përmend rastin e ish ministrit Tahiri, shoku tim të klasës. Prandaj thash, e ktheva pyetjen për këtë vepër që ishit krenar dhe u mblodh grupi parlamentar i Partisë Socialiste në inceneratorin e Elbasanit, i cili sot nuk funksionon, ka 2 muaj që nuk funksionon. Sipas dëshmisë kryetarit të Bashkisë Elbasanit, administratorit të kompanisë, por dhe një grupi deputetësh që kanë shkuar e kanë parë, unë nuk kam qenë, kam qenë në inceneratorin e Tiranës. Nuk e qenë dashje, jo për pamundësi. Kam qenë në inceneratorin e Tiranës. Ju lutem. Përmërëja, të lutëm, se mos kime rakë, se e di, po vlejë se e kam, po të lutëm se mora shërni mundan i do të mbaroj, do të themu, mos kime rakë, urdo, zënja dhe babu, vështë.
Unë e kam të pamundur nëse flisni gjithkohës në mikrofon që ta përfundoja pyetjen. Po, tani, po. Faleminderit. Për të cilët keni qenë krenar, por tani kanë ndodhur faktet e tjera që janë përpara organit të akuzës dhe me shumë modesti kam ndjekur deklaratat tuaja për këtë çështje, por dhe me disa për disa çështje të tjera. Dhe shqetësimi këtu nuk bëhet fjalë për një individ, po këtu bëhet fjalë për një sër procedurash që i kanë hapur rrugë zbatimit të një kontrate abuzive në gjykimin tim dhe në gjykimin ton që kemi ngritur këto akuza. Prandaj ju drejtova pyetjes. Sa përgjegjësi mbani administrative ju si kryeministri vendit ose personat e përfshirë në këtë proces, duke pasur parasysh dhe këtë rekord të të shkuarës. Ashtu siç ju e that me shumë modesti, edhe pushteti 8 vjet, 9 vjet, ashtu siç e that me shumë modesti edhe ngarkesa në 8 vjet, në 9 vjet, un besoj që e bëj këtë pyetje me të drejtë, pavarësisht kompetencës së prokurorisë. Dhe pavarësisht asaj që është ngritur nga organi i akuzës, pyetjen ja u bëra ju si kryeministri i vendit, si dëshmitar në këtë komision. Dhe akuzat që janë ngritur, siç e thatë ju, grupi strukturuar kriminal mund të jenë me të vërtetë të rënda. Jo, ato grupi strukturuar kriminal nuk është e rëndë. Grupi strukturuar kriminal është kulmi. Po, çështja e grupit strukturuar kriminal do të trajtohet në gjykatat e vendit mbasi të mbaroj hetimi. Por me që e hapët pak krahun kur i thonë fjales, unë nuk thash 8 vjetë, 9 vjetë, se për shëmbull, jo më falë, tani, ju thatë që unë të regoha modest, e thashë, po tani që të bëjmë 8 vjetë, jo 8 vjetë, 9 vjetë, se ishin disa që i soli migu im Lulzim Basha për disa muaj, edhe ata sigur kishin 18 vjetë. Kështu që nuk është çështje 8 vjetësh, 9 vjetësh kjo, është çështje sa e mban përballë tundimit. Ka që thjesht çfarë lidhje ka me vitet kjo? Njeriu o është ose s'është, s'bëhet në këtë pikë. Besoj që gjykimet për persona që nuk janë këtu t'i lëm jashtë kësaj salle. Po mi më tani. Besoj që ju fokusuam një parimi. Po ju dëgjoj me shumë interes. O zonja Tabaku, ju lutem. Zoti Rama, zoti dëshmitar, ju lutem, fokusohemi tek përgjigja. Ju lutem, faleminderit. Po si persona jashtë kësaj, tjetri është në burg dhe ti e përmendë këtu. Tani u mërzite, u shqetësove se u përmend Luli për një herë dhe nuk i thash në gjë. Se si thash, nuk thash që i ndau lekët me ata që çoi atje mbas marrveshjes. Të lutem tani. Akuzat, këto akuzat nuk e thash. Atë po them, se asu nuk po them pastaj që janë futur kriminal lista deputetësh. Po pse më ndryshon? Të merremi me fokusin. Po çfarë kjo mua bëhet më unë të dëgjoj me fokusin e këtij komisioni hetimor dhe ju falenderoj. Ju falenderoj. Në fund pse më ndërpret tani? Tani bëre gjithë apo le të flas, tani unë do flas siç diun. Unë nuk të thash mos përmend këtë, mos përmend, ti përmend çka dësh, unë s'kam problem me këtë problem. Tani përmend mund të ma the, bile ma bëre, the po mirë, si mund të jesh krenar, të tregoj unë krenarin tani. Do të më ngritë problemin e krenarisë, do të flas për krenarin se ma ngritë vet. Të thash që jam shumë krenar për këto vepra. Tani u ktheve tek ministrat, tek puna. Tani për këtë punën se si mund të jesh krenar për një njerëz që në një moment caktuar pastaj del për një arsye apo për një tjetër me hije, pyet kryetarin e partisë tënde për krenarinë që ka për Sali Berishën. Po prit pra, më lot mbaroj. Kemi fritur në këtë komision, po nuk e donin. Po më lot mbaroj, mos po të shpjegoj. Të lutem, më lut drejtoni me respekt. Më kërkove shpjegim. Më drejtoni me respekt. Më kërkove shpjegim. Mos më thoni mi, më drejtoni me respekt. Çfarë thash? Më lut mbarojmi. Të lutem, më drejtoni me respekt. Ndjes. Mu drejtoni me respekt. Ndjes. Okay. Nëse me qetësi, Ermonela, me qetësi të ka thënë disa herë me qetësi, Ermonel. Mi, këtë mi unë nuk e kam. Se kam, ndoshta nuk e di, e thash, ndjes. Por më lër të mos më ndërprit, lutem shumë. Po mos më ndërprit. Pyet Lulzim Bashën dhe thuaj, si mund të jesh krenar ti për Sali Berishën dhe sot ti me Sali Berishën ke hyrë në luftë? Se kjo është puna. Këtu, po s'është objekti komisionit në patjetër, po asaj Mir Tahiri s'është objekti. Po asaj Mir Tahiri s'është objekti komisionit, po tani ti e ke shok klase. Tani, më fal. O
të lutem tani. Un po I shkoj me shumë fanatizëm linjës që po imponon vet. Kur ju lutem. Me qetësi unë besoj që qetësi, po ç'është tjetër për qetësi? Unë jam shumë qetë. Po, mirë, si mundet që ai që nuk po përmend asgjë tjetër përveç përgjegjësive të qeverisë. Faleminderit. Po me ndërqofsh të mbaroj unë Samir Tahirin, shokun e klasës, dhe sot ju është në objektin e tim Samir Tahiri. Jo. Tani po nuk ka problem, unë nuk thash pse e solle, po më lër të ja përgjigje. Po më le se bëu dhe kam atë dhe ju më duheni tani. Që i besoj është në toj dhe doj të doj në shumë. Po është, shiko. Ka dy jokë që në mësur, kur. Jo në mësur me mesajin. Që jo me mesajin, dhe gjo. E, shiko. Është tani. Ju pa kokë keni që përmeni frym, që përmeni frym kaq lirisht. Pa kokë keni qenë liru. Po të më të kërkoja tani që ta mbyll këtë pjesë. Pra unë nuk thash këtë që cituat ju, që 8 vjet, 9 vjet, po çfarë do bëjmë tani ka dhe nga ata që jo, më jo, s'ka nga ata 8 vjet, 9 vjet. Si 8 vjet, si 8 muaj, si 8 ditë, si 8-10 vjet. Kush është si thaj, bishti qenit, ka bishti qenit. Tani, për punën e krenaris, edhe për Sajmir Tahir, unë ta them hapur prapë, se nuk kam asi problem. Unë jam shumë krenar për punën që kam bërë me Sajmir Tahirin, dhe në punën që Sajmir Tahiri ka bërë me mua, nuk hynë asgjë nga ato për cilat Sajmir Tahiri pastaj ka hyrë në akuza, dhe për çfar një minister, apo kush do qoftë, bën jashtë kuadrit të marrëdhënieve me mua të punës që kemi bashkë, unë kryeministra, ai ministri dhe qeveria, të detyrave që kemi bashkë, të planeve që kemi bashkë, është përgjegjësi individuale që të shkemi atë punë. Shumë të ngjot gjithë po i hedh. Shumë të ngjot gjithë po i hedh. Cilin po hedh? Po ju hodhe i po ti hodhe kreshnikun e madhe dhe nuk po të gjeri që hodhe Zoti Rama, të lutë dhe mos replikoni. Kreshnik Sali Berishën e hodhe si kur sishte atë skushi. Zoti dëshmitar, Zoti dëshmitar, Zoti Rama, ju lutëm, i fola dhe zonjës dhe ju. Gjithë po ju po ti hodhe Sali Berishën që të ngriti se sishte atë gjikundit. Ju lutëm, flasim për vendimarjen tua. Ju lutëm. Unë knaqur jam që e kev. Se unë e kam hedhë Sali Berishën. Flasim për vendimarjen tuaj, ju lutem. Ti shih veten se mos shihesh sa do të maj luli, se mos çaj. Flasim për vendimarjen tuaj këtu. Dhurata me mua ka një zonjës Çupi i tërhoqa dhe unë vëmendjen. Po ju dëgjoj. Mirë, unë si dhurata e njoh si zonja Çupi nuk i fola se nuk ishte institucionale, ishte ajo bëri batut me mua, unë i bëri batut. Tani do rim gjatë këtu. Se do nxjerrim lekët 430 milionë euro këtu, o do sqarohen sot, o s'kemi rrugë tjetër. Po, kështu që do rrim gjatë, i kam dhënë fjalën dati tjetrit. Kështu që zonja Topalli, zonja Tabaku, më fal, ndjes. Unë dua t'ju them këtë, që mos hyni në këto gjëra. Është shumë e dhimbshme realisht kur një bashkëpunëtor bën pas krave çfarë do qoftë që nuk hyn fare në jo në detyrimet ligjore të më në mënyrën si e kuptoi unë këtë punë, por kjo është. Ne ecim përpara, bëjmë punët. Impiantet janë atje, plerat janë pastruar, do vazhdojnë të pastrohen dhe ndërkohë kemi dhe ju këtu që na keni dalë përpara, do t'ju bekenisim, do t'ju japim gjithë përgjigjet. Urdhë tjetër. Ju lutem mikrofonin. Po, fal. Në debatin disa mujor për çështjen e inceneratorëve, a jeni bërë ndonjëherë kurioz, thoni po a kanë drejt këto, çfarë thot ligji, çfarë thot procedura? A kanë drejt këto për shqetësimet që po ngrenë, meqense ju kemi dalë para rrugës e kemi rastisur që jemi këtu. Zonja Tabaku,
Ja kam bërë këtë pyetje vetes fillimisht, shumë fillimisht, dhe posaçërisht kur e dëgjova juve personalisht. Po pastaj pash që ju si forcë, kjo partia që ka Selin bashkë me këtë tjetër. Jo, jo, po, po pra, po të them pra, ju, po mi më të ashti se njërës, po mi më rejo. Mirë, dakor, se s'dua të thosha, po mi më të them atere, ju falemderit. Po atere, po ja, ja për gjithë personalisht. Por kam kuptuar që juve keni zgjedhur, juve keni zgjedhur analfabetizmin juridik për qëllime politike dhe jeni gati që dhe vetes tuaj ti mbushni mendjen që lexoni 430 milion euro, se nuk e dija që kjo aritmetika atje që nga të smundje ngjitse, sepse jam interesuar dhe nuk më dalin as gjikundi. Më nxir 430 milion euro që të mbindur për tjetër. Jam interesuar, më ke bërë akuza, kam pyetur çash kjo, çash kjo, çash kjo, nuk rezulton. Më lëni të përfundoj dhe do dalim edhe te 430 milion euro. Patjetër. Patjetër, atje do dalim. Zoti, fal, ndjes, zoti Koka doja të thoja, zoti Koka nuk është këtu, zoti Rama, zoti Rama, zoti Rama, zoti dëshmitar, në analizën tonë të kontratave dhe në mënyrë të veçantë kontratës së Tiranës, që e kemi analizuar dhe lexuar në detaje në këtë komision, është vënë re një neglizhencë totale që është reflektuar dhe në amnezinë e personave përgjegjës për zbatimin e këtyre kontratave, në faktin që askush nuk di se si janë paguar, ku kanë shkuar këto para që janë paguar. Më dëgjoni pyetjen deri në fund. Më dëgjoni deri në fund. Askush nuk di se ku kanë shkuar këto para administratorët e kompanive. Askush, po më lëni që të përfundoj deri në fund. Po më lë pra deri në fund që të përfundoj. 100 milion euro të realizuara me pagesa me thesarin e shtetit. Në këtë moment llogarinë e kemi bërë pak ditë më parë kur ka filluar komisioni, po ndërkohë këto dy persona, ashtu siç e thatë dhe ju, të cilët janë në kërkim, vazhdojnë dhe paguhen. Kështu që pyetja lidhet pikërisht me këtë fakt. Është vënë re një neglizhencë totale në zbatimin e kësaj kontrate. Dhe në zbatimin e kësaj kontrate, askush duket që nuk kontrollon, askush duket që nuk kontrollon buxhetin e shtetit. Ta mbaj një falë sekond, po. Më lejon që kam një shenjë, në ball. Keni një yll, ja. Ke një yll padashje ndoshta kam keni vizatuar, po. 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 Po, dë, keni nevojë për pak pushim? 2 jo, minuta. Jo, juve nuk ju shqetëson, unë mbaj jo, yllin ball. Jo. Jo, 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 ju lutem. Po, zoti Shalsi, zoti Shalsi. Me sa duket do zgjasë, dhe është edhe në praktika jashtë edhe brenda që të ketë një break të shkurtër her pas here. Qartë, qartë. Thjesht të bëjmë dakord, thjesht të bëjmë dakord për një break një herë në 3-4, nuk e di sa orë, por do të ishte vlefshme dhe më sugjerojnë dhe shërbimet e kuvendit që salla ka nevojë për erosje. Nevojë për erosje, po e keq kuptova. Po. Faleminderit. Jo, jo, pa tjetër, jam e sigur. Hiku ju lëmë bau? Po, vazhdojmë. Atëhere, fokusohemi të këqështja e kontratave koncesionare. Në kontratën e Tiranës dhe të Fierit, që janë dy kontratat që janë në zbatim. Kemi vënë re me shqetësim të rritur në antarët e komisionit hetimor, administratorët, po dhe strukturat shtetërore përgjegjëse për zbatimin e këtyre kontratave, nuk kanë kontrol se si fondet publike kanë shkuar, janë zbatuar në këto kontrata koncesionare, por nuk dihet se ku janë paguar. Administratori i Fierit, që mbas shumë përpjekjesh dha dëshmi me teknologjinë e informacionit ishte me Covid, nuk kujtonte asgjë. Zyrtarët e Ministrisë përgjegjëse të infrastrukturës dhe të energjetikës nuk mbajnë mend për zbatimin e këtyre kontratave përgjegjësitë e tyre, sepse i delegojnë tek të jashtëm supervizor auditus. Ju lutem. Ato thanë që shteti nuk ka kontroll. Kompania audituse në këtë rast zotrohet po nga pronarët e këtyre koncesioneve.
Kompania supervizuese është caktuar përsëri nga këto kompani supervizore. Ne kemi pagesat këtu që buxheti na ka sjellë drejtoria e tatimeve, pagesat, librat, shitjet të këtyre kompanive. Çfarë përgjegjësie ka shteti në kontrollin e këtyre fondeve publike? Që unë ti përgjigjem kësaj pyetje në vazhdim të asaj që parashtruat ju, duhet marrë mirë që atë që thatë ju. Po, fatkeqësisht, unë nuk e marrë do të mirë që atë që thatë ju, me gjithë dëshiren që qovët edhe në një moment vetëm të jem dhe akord me ju, nuk përgjigjë do të mundësin, sepse sparin, përsëri vjen keq që disa prej atyre që janë thirrur këtu janë keq trajtuar dhe janë vënë në një pozitë shumë të vështirë, sepse nuk është e lehtë të dalësh para mediave, njerëzve, deputetëve etj. etj. Aq më tepër kur e di që deputetët janë njerëz që shajnë. Por ajo që ju japun si përgjigje është që nëse lekët nuk kanë shkuar as gjikundi ose kanë shkuar diku ku s'dihet, me çfarë janë ndërtuar këto impiante? Si është pastruar fjeri? Pse në fjerë nuk kam problematika si që kishtë? Pse në Elbasan nuk janë plerat në strugës? Pse Shara nuk është akoma duke prodhuar red, zeza, mbi kombinat? Qëpse këto lek që na del që nuk janë asë 100 milion tani? Pas kanë ikur dhe këta të gjithë njerëzit thonë mos dim, s'kemi parë gjë, po mirë, këto vepra që janë aty, si u ndërtuan, nga erdhën, apo s'jan? Se mund të thoni dhe që s'jan, nuk ka si problem. Do ne kemi ardhë në i pik, zonja Tabaku, në këtë politikën tonë, këtu të këti perimetrit vogël nga Sheshë Nën Tereza aty afër Bankës Shqipërisë edhe deri te Shqupi plus pastaj edhe këta që janë Kelana, që ne nuk po kuptojmë më as për gjërat më bazike. Do të thonë ka shumë mundësi, unë nuk do të çuditesh sikur ju për shembull të vinë me mua të shikoni me impiantin e fjerit dhe ju të thoshit jo nuk është. Unë nuk do të çuditesh më. Dhe këtu jemi në kushtet kur njëri thot atë që do, tjetri thot atë vetën dhe këtu janë dy botë të ndryshme. Kështu që unë e lidh këtë me punën e plerë, unë e lidh gjithmonë me plerat të bonesës, s'do të bëj komentum. Presim për plerat jo, po e lidh jo, këtu. Unë e lidh me një raport, me një raport shumë ndryshe që kemi me plerat. Patjetër, sot ka një akuzë konkrete nga organi i akuzës për 4 milionë euro të përfituara pa drejtësisht në inceneratorin e Elbasanit, një akuzë që do provohet, që është lënë drejtësisë për të provuar. Nga ana tjetër, nga dokumentet e shtetit që unë kam marrë nga shteti juaj, për inceneratorin e Elbasanit, kam arritur të provoj që inceneratori me një kontratë prej 12 milion euro që janë paguar 8 milion euro. Ja, në këtë mënyrë, për shembull, mund gjendet diferenca, e njëta gjë ka ndodhur dhe për fjerin. Po nga dokumentat e shtetit, inceneratori i cili është lidhur një kontratë me Chelsea Andor 15 milion euro, është paguar për zhdoganime 6 milion euro. E mbaj mend shumë mirë vizitën tuaj në Fier, kur ju tha i djali për 35 ditë kolaudohet. Ishin deputetët tan para një muaj, i tha po njësoj, për 35 ditë kolaudohet. Këto ditë kolaudohet. Kështu thuhet për Fierin ka një vit e gjysëm. Kështu që kur flasim për dy realitete të ndryshme që nuk ndodhin në fakt, edhe mua më vjen çudi për fakte që dëgjoj dhe fakte që shoh në shkresa dhe në letra. Prandaj po ju pyes në cilësinë tuaj si kryeministër, këto pagesa që vetë zyrat e shtetit na kanë sjellë që kompania ka paguar veten, që nuk dihet ku kanë përfunduar dhe nuk ngrej dot një akuzë ku kanë përfunduar. Por për akuzat që kanë ngritur SPAK-u mund t'ju pyes, që janë 4 milion euro që kanë shkuar në shoqëritë e vaj dhe të orizit, që nuk kanë shkuar për ndërtimin e inceneratorit e Elbasanit, në rastin e Elbasanit. Besoj që ma kuptoni logjikën e pyetjes që unë bëra, faleminderit. E kuptoj shumë mirë. Shumë mirë logjikën e pyetjes tuaj dhe po bëja llogarinë ndërkohë. Përsëri se unë kam fiksimin ke 430-a. Domthonë 4, jo fal, 4. 4, ju kapa një 4, se kjo 4 e parë mos gabojm është ja that për e kishit për marrëdhënien e presumuar korruptive mes ministrit dhe kompanisë, një 4. Ju kapa edhe i 4 tjetër se 7 jo 8, 4, ku diun u bën 8.
ju kapë edhe një zhdoganim, u bën një edhe një gjasht aty, do më në 12 ju kapa, dhe 12 së ti shtosh dhe i 0 bën 120, duhet a shumë zosh për 430 dhe nuk delë. E nuk del, jo, po jo, po jo, nuk, më kam... Do me thënë, nuk e bëj dot profesionin tuaj, logaritma jo, ndryshe. Jo, jo, se mbaj veten jo, për në një shkencëtare të madhe, po jo, jo, ka 7x7, 42 dita bëj dhe unë me Lefterkokën në burg. Tani, konkretisht, Bagu, për këto shifra që po flasim, Bagu, konkretisht për këto shifra. Dëgjoj një sekond. Më le të mbaroj se unë dëgjoj gjithën. Unë... Po pra, është drejt, pra është drejt, unë kam gjatë gjithë kohës kam drejt sot sepse jam dëshmitar. Unë kam të drejt gjatë gjithë kohës sepse jam, jo kam të drejt sepse jam dëshmitari dhe duhet të trajtohem me respekt si dëshmitar. Deri diku, jemi në përmirësime sigur. Atëherë, pra, këto shi, unë kam ke 430 milion shi. Mirë më tash, unë e di që do arrish, unë e di që do arrish, nuk e diskutoj që do arrish, do arrim atje, se kur arritëm bëm atë kongres, jenë vetëm, ose arrim ke 430 milion që në qash, 430 milion që e kemi si bukë në gojës, ne bëm, futëm 5.000 veta në 1.000 vënde. Tani, edhe jërë, se së shka ndodhur, midis ministrit, ish ministrit, dhe kompanis, kjo është qështje që i takonë, hetimit dhe i takon gjykimit. Dakord. Por në të gjitha rastet, nëse aty ka pastrim parash, okay? Pastrim nuk pastrohen parat e buxhetit shtetit zonjë. Sepse nuk ka nevojë të pastrohen parat e buxhetit shtetit. Ajo është nëse ekziston ashtu, se s'duhet bëj këtu tani prokurorin, ajo është i marrëdhënie edhe njëherë tjetër korruptive midis një zyrtari të lartë dhe një kompanie. Zoj, edhe njëherë tjetër. Dhe nëse më pyesni mua tani ju, pse s'ka funksionuar shteti, unë nuk jam shteti, unë jam kryeministri. Shteti ka funksionuar dhe i tani, sepse faktikisht organi akuzës, që është organ shtetëror, ka ngritur një akuzë. Do vazhdoj të funksionoj, sepse reformën drejtësi, dakord, kështu që mua në këtë pjesë mos më kërkoni gjëra që janë të lidhura me dhe asyus dhët normalisht edhe ju shkeni ligjin, se s'du të bëni këtu akuzat e organit akuzë, ajo është akuzë penale, çfarë kam unë me këtë, unë jam dëshmitar për këtë, ju më thoni mua çfarë ku hy unë si kryeministër, dhe po ju them, unë me ministrin e mjedisit kam punuar shkëlqyshëm, jo shkëlqyshëm, por nëse ministri i mjedisit, jashtë kësaj marrëdhënie pune, që kur nuk kemi folur jep e merë, ka bërë ato që thuen, sigurisht që këtu nuk është një arsye për të thënë impianti nuk ekziston, plerat nuk pastrohen, puna nuk është bërë, qeveria është e korruptuar, jo është diçka individuale. Dhe shteti po punon, sepse sot, sepse imagjinoje tani ti, sot kemi një ministër të dënuar, dhe një tjetër të akuzuar, po që është në arrest atje, të dy nga kjo shumicë në një vënd, ku jo para ishin vjetësh, po para shumë pak vitesh, prokurores përgjithshme i thuaj lavire, po, urdhrave, jo, nuk fokusohemi, urdhrave të prokurores i thuaj mos i zbatoni, ju pyta me shumë, dhe të tjera dhe tjera, me shumë etik, unë e shoh këtë progres mbar për Shqipërinë, me shumë etik për përdorimin e fondeve të buxhetit shtetit, lavire prokurores përgjithshme i ka thënë kryetari yt, ju lutem, me shumë etik, po ju pyes, dhe nuk të kam dëgjuar ti çohesh atë ti thuash pse i thuaj lavire një gruaje, po ju pyes për përdorimin e fondeve të buxhetit. I ka thënë ai legjendari. Zotirama, keni nevojë për 2 minuta pushim? Sot i keni kthyer kurrizin se në Amerikë. A keni nevojë për 2 minuta pushim? Ta ulim pak zërin dhe tempin. A kemi nevojë për 2 minuta pushim?
Patjetër. Atëherë, ju lutem, ju lutem, po mos e ndizni mikrofonin sa herë që keni. Se më bëre pyetje. E pranoj, në momentin, kur më kujtohen. Fokusohemi se ju shoh dhe më kujtoheni se çfarë ditë rëndë që keni ngritur aty burrit dhe sot i keni kthyer kurrizin, se si më dukeni. Fokusohemi këtu. Me zë të ulët të gjithë që të kuptojmë se si janë përdorur paratë e buxhetit të shtetit. 430 tani, deri në fund pyetjeve të mia ke 51 do arrim ke 430 milionçe. 51 pyetje her 10 euro, 510 euro, her 100 mijë euro, si bi? 7-7-42 si Lefter Koga në burg, ashtu. Atëherë, 20 milion euro janë paguar, 20 milion euro janë paguar vet kompanisë në rastin. Po, jo, të lutem, po të bëj pyetjen dhe mendoj, të lutem. Mua nuk më duket normale që vini dhe merrni mikrofonin sa herë që doni të thoni diçka. Unë mendoj. Ju lutem. Jo, një minutë. Jo, ju lutem, ju lutem. Zonja Papagu se është e rëndësishme. Po ju dëgjoj me shumë interes që të arrim ke 430 milionë. Është shumë e rëndësishme për interesin publik. Një minutë se duhet. Shumë e rëndësishme. Jo, shumë e rëndësishme. Unë jam fondet buxhetit shtetit është shumë e rëndësishme. Ju dëgjova, përgjigjemi këtu. Ju dëgjova. Zonja Papagu. Zoti Rama, zoti dëshmitar, ju dëgjova. Unë besoj bëra një pyetje. Zonja kryetare. Ju bëra një pyetje, besoj që ka shumë interes. Dëgjoj se. Po. Ka një fjalë në librat e shenjtë që thotë kur mos ja bëj tjetrit atë që s'do doje ta bënin ty. Po. Dhe kur mos të ardhë dita që në këtë rast ju të shkoni aty ku është Lefter Koka, por Lefter Koka ka nën, Lefter Koka ka familje, dhe juve s'mund ta, patjetër, nuk jam unë organ akuzës sot, jeni ju dëshmitar këtu, ju lutem, fokusoni këtu. Që është në atë hall, ju lutem, leta paguaj deri në fund, nëse e ka bërë, po juve nuk mund ta merrni në përgoj. Këtu 7-7-22 si Lefter Koka burr. Po i them, po i thoni ju këto, tash ju lutem. Ju lutem, ju bënin vetëm. Ju lutem. Do i bënin vetëm prokurorët. Ju lutem. Këtu. Asaj kohës tjetër. Dakor? Që thoshin. Ju dëgjova. Që thoshin mirë. Ju dëgjova. Këtu ti kadri. Ju dëgjova. Se aty do përfundosh ku ishte ai tjetri. Ju dëgjova. Po, edhe ata i bënë me seriozitet, jo kështu. Ju dëgjova. Ju dëgjova, ju dëgjova. Faleminderit. Kisha një pyetje që nuk e mora akoma përgjigjen, besoj kalojmë tek pyetja tjetër. Kur kanë tepruar 4 milion euro tek inceneratori i Elbasanit, sipas pagesave zyrtare të buxhetit të shtetit, por njëkohësisht kur impianti i inceneratorit të Elbasanit sipas pagesave që ka depozituar vet kompania librat e blerjes dhe të shitjes pranë organeve të tatimeve këtu në Shqipëri. Këtu në Shqipëri. Po, kush e pyetja për mua? Impianti i inceneratorit të Elbasanit ka kushtuar gjysmën e vlerës që ka sipas jush. Sipas shtetit shqiptar. Drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Si më sipas shtetit shqiptar. Atëherë, ju lutem, po ta përfundoj pyetjen aram takon që do të dëgjoni. Alfabetizmin juridik për qëllime politike. Është matematikë, kjo s'ka lidhje me ju lutem, më dëgjoni. Të përfundoj pyetjen edhe pyetja lidhej me faktin që këto kompani kanë paguar veten. Ashtu siç administratorët e kompanisë pranuan dhe ashtu siç u deklarua nga disa zyrtarë të shtetit shqiptar që nuk i kanë kontrolluar dot, sepse kompania e auditimit e përcaktuar po vetë nga kompania koncesionare, por dhe kompania e mbikëqyrjes po vetë nga kompania koncesionare, në këtë rast janë marrë për të mirëqëna. Shteti shqiptar, çfarë roli ka pasur në zbatimin e kësaj kontrate për cilën unë do të vërtetoj që kushton 430 milion euro? Sekondën që unë do shoh këtë vërtetim, unë do kaloj direkt me partinë që kam mbetur atje dhe bashkë me ty do ta kapim gjithë organizatën kriminale. Ndërkohë që dhe e kur të vija jo sekundë që s'ka për të ardhur kur, ajo që kuptoj nga gjithë të pytje është që ju nuk keni iden si funksionon shteti fare. Ju i kërkoni kryeministrit gjëra që i kërkohen supervizorve. Ju i kërkoni... Jo. Po mi më letë përgjigje, më mi jo. Rekon, nuk kam përgjigje. Po, okej, okay, faleminderit. Jo. Flet... Ha, pra, do be thonë, ju i kërkoni kryeministrit gjëra që
i kërkohen supervizorëve. Ju ja prap jo jo për. Rojes derës. Po çe pyet, më çe pyet, çe pyet. Po mirë, më dakord, dakord. Jeni në drejtën tuaj. E vetmi i vetmi moment qeverisë që keni pasur ka qenë një moment që jo për fajin tuaj, keni pasur një boss që flinte gjumë. Siç e lexuat ligjin. Lat një qytet me plera. Siç e lexuat ligjin për komisionet hetimore. Jeni duke kaluar, siç e lexuat ligjin për komisionet hetimore, jeni duke kaluar duke e shkelur atë ligj. Atëherë, nëse nuk ka përgjigje për këtë pyetje, duhet të vazhdoj me pyetjen tjetër. Lulzim Bashën je jashtë objektit gjithsesi. Nuk folët ju, nuk fola unë. Atëherë, komisioni hetimore, po dhe kur je pyetjen e radhës. Në terren. Atëre, vazhdojmë tek pyetja e radhës. I kam kërkuar sekretarit të përgjithshëm të kryeministrisë, që të depozitoj përpara këtij komisioni proces verbale të mbledhjes së Këshillit të Ministrave, por njëkohësisht edhe faqe të protokollit të zyrës së kryeministrit, nëse ju i keni takuar ndonjëherë këto zbatues të këtyre tre kontratave koncesionare, po mund ta përfundoj pyetjen. Jo, pyesni më pse kërkoni sekretarin përgjithshëm. Po, ju lutem, po nga që e mbani mikrofonin gjithkohës ndezur. Po ja një sekond, po më lëni të përfundoj pyetjen. Nëse ka pasur takime zyrtare të kryeministrit të vendit në cilësinë tuaj si kryeministër me zbatuesit e këtyre tre kontratave, dy prej të cilëve sot janë në kërkim. Kemi marrë një përgjigje nga protokolli i kryeministrisë që kjo nuk ka ndodhur. Dhe meqense i kam pyetur të gjithë për zbatuesit e këtyre tre kontratave, ju i keni takuar në cilësinë e ushtrimit detyrës tuaj për zbatimin e këtyre projekteve? Mund të bëj një pyetje vetëm para se të jap përgjigjen apo duhet t'ja përgjigjen direkt? Dhe një pyetje për thjesht për të kuptuar. Jo, jo, mund t'ju bëj një kërkoj një sqarim në pyetje. Jo, thjesht për të sqaruar, domethënë, në rast se do t'i kisha takuar, çfarë më pret që ta di? Jo, po pse bëhet pyetja? Për çfarë? I kam takuar apo s'i kam takuar? Pse çfarë lidhje ka? Jo kot. Jo, për të më dhënë një sens se këtu unë kam shumë të vështirë se teknika mban ndezur mikrofonin tuaj dhe sa herë që kërkoj që të marr fjalën, teknika siç duke kërkon miratim, nuk e di. Me regji qëndrore e di, ashtu jeni? E di, me regji qëndrore. Pa tjetër, kur hiqet mikrofoni këtu. Çështja është për tre kontrata publike për të cilët ne gjykojmë që janë dhënë në mënyrë abuzive dhe që gjykojmë që janë zbatuar në mënyrë abuzive. A i keni takuar ju ndonjëherë për zbatimin e këtyre kontratave ose për qëllimet tjera? Dhe kjo ishte pyetja, me qënë se thatë që ju indishtë një gjithë projektet, keni informacion për gjithë projektet, për këtë shqecim. Qartë, e kuptova. Tani, e para thjesht për këtë punën e marrëveshjes fjalës juridikisht këta zbatusit e projekteve janë persona juridikë. Nuk takohen, nuk janë të, janë juridik. Jo, janë personi juridik. Jo, nuk, personi juridik nuk takohet. Kurse këta tre persona fizik, unë për i vërtetës nuk i kam takuar në njëherë, nuk i njo, por edhe mund i kishtë takuar. Po, prit, jo të mbarë. Po kishte gjë apo s'kishte gjë, më le të bëj përgjigjen unë se unë e kuptoj shumë mirë edhe pse bëhet pyetja, edhe çfarë thuhet, edhe çfarë ju mbillen njerëzve në kokë, edhe si krijohet ajo imazhi organizatës kriminale që këta takohen. Tashi, unë këta nuk i kam takuar për të vërtetës, mund të di kisha takuar, nuk e di as vetë sepse kur s'ka ardhur nevoja për i takuar unë, në sensin që kam djeg punën, nuk e kam parë në herë si nevojë, po unë takoj tjerë. Takoj tjerë, nga ta që ju i akuzoni si lëlloj gjakpirësisht popullit shqiptar. Këtu çështja është zonja Tabaku, nuk ka rëndësi kush më takon mua si kryeministër. Në vendimarit e mia, nuk ka rëndësi kush më takon mua. Në vendimarit e mia ka rëndësi se kush jam unë, që të jemi të qartë. Dhe
Ndryshe nga ju që jeni më të rinj ose nga disa që u plakën po dorë shoqën si thot ajo kënga, un kam marrë dieni prej shumë kohësh që kur shkon në botën tjetër nuk të kërkojnë konto bankare. Kështu që për mua këto historitë e këtyre parave që ikin e vinin e futen e dalin janë histori që nuk më përkasin, sepse pasuria ime është emri që ma kanë lënë të parët e mi dhe që unë duhet t'ja lë atyre që do vinë pas meje. Kur të gjithë të jenë harruar, të gjithat jenë harruar dhe kur plerat të vazhdojnë të jenë pastruara, falë kësaj që ne po bëjmë sot. Se ky komision hetimor do harrohet siç u harrua edhe ai tjetri që unë kam bërë këtu nga ky vend. Bile sot nuk mora as megafon, nuk mora as fotografi që treguaja pamje etj. Se kisha shumë besim se do vinë momenti që ju do e kuptoni që duhet bënim këtë që po bëjmë tani. Po janë harruar ato. Ajo që ka mbetur është Tirana dhe punët që janë bërë në atë kohë. Dhe një nga pyetjet në atë komision ka qenë që një kumbull e kuqe, blie, nuk e di sa ishte, me mira ose atëherë i kishin, kjo gjenerata e parë i kishte me mira. Pastaj erdhi kjo gjenerata e re që i ka me miliarda, e kupton? Pa rekordet e atij komisioni hetimor, po, nuk po pyesim për atë. Atëherë arsyeja që po interesohesha lidhej pikërisht me zbatimin e këtyre tre kontratave. Shqetësimi i ngritur nga dokumentat që ne kemi lexuar dhe nga informacioni që këtij komisioni është vendosur në dispozicion, është që të tre kompanitë nuk i kanë pasur fondet për t'u angazhuar në këto projekte dhe kanë marrë menjëherë një kredi bankare. Në rastin e kompanisë që ka marrë kontratën koncesionare të Elbasanit, vërtetimi bankar ka ardhur vetëm një ditë përpara 17 dhjetorit, kur është marrë vendimi i qeverisë. Dhe sigurisht, shqetësimi jonë si deputet të këti kuvëndi, shqetësimi si antar të këti komisioni hetimor, lidhet me faktin se kompani pa eksperiencë kanë marrë një kontratë publike duke mos pasur fondet në dispozicion. Për këta arsye ju pyeta që besoj është një shqetësimi drejt, dhe ashtu si që është vërtetuar, një pjesë e këtyre fondeve janë paguar po vetë kompanisë, është vërtetuar nga pagesa të thesarit të shtetit po dhe deklarata të kompanive. Kjo ishte arsyeja sepse unë e ngrita këtë shqetësim, besoj të drejt për objektin e këti komisioni hetimor. Po, faleminderit. Në vendimin e datës 17 dhjetor që jemi referuar ka 6 vite, ky komision, jashtë këtij komisioni, po edhe partia që unë përfaqësoj, Partia Demokratike që ka çuar kallëzimin në SPAK, me të cilën sot ka një akuzë dhe një hetim i cili po vazhdon. Çdo gjë lidhet me vendimin e parë të qeverisë të datës 17 dhjetor. Ne diskutuam gjatë këtu me ish-ministrin Cani, me sekretarin tuaj të përgjithshëm dhe me dy ministra këtë vendim qeveria, vendimin 907. Vendimin 907 i ka hapur rrugën kësaj kontrate koncesionare mbasi zoti Cani, siç dëshmoi në këtë komision, dhe e kishin dëgjuar dhe të gjithë kolegët e tij, kishte gjykuar që procedura e mëparshme ishte e gabuar. Dhe ai nuk kishte dhënë miratimin e tij para praksit siç e takon ligji ministrit të financave. Ndërkohë filloi një procedurë e dytë, e cila përfundoi me VKM numër 907. Për procedurën e koncesionarit të Fierit. E njëjta procedurë nis, po ta përfundoj dy fakte dhe do të bëj pyetjen. Për procedurën e koncesionarit të Fierit, e njëjta procedurë nis dhe me një hezitim të ministrit Pocani, siç ishte në këtë komision, në fund që të mos abuzoj me shkresat, në fund të janarit të vitit 2016 dhe më pas
zoti Cani në 14-16 shkurt largohet nga qeveria. E pyeta edhe zotin Cani dhe për transparencë nda jush duat ju pyes edhe ju. Ka lidhje largimi zotit Cani nga qeveria me këtë kontrat koncesionare, me qënës është abuzuar shumë në media me këtë qështje dhe ndoshta janë ngritur akuza për cilat mund keni interes të sqaroni dhe ju? Faleminderit. Po e kuptova tani ku ishte pyetja. Tani vetëm abuzimi në media është konstant, po në këtë rast abuzimi në media ka qenë thjesht dhe vetëm një pasqyrim i abuzimit tuaj. Tuaj personal dhe tuaj si skuadër speciale në luftën kundër organizatës strukturuar kriminale. Dhe përsëri vi tek ajo që thash disa herë. Gjëja që unë kuptoj në gjithë të proces dhe posaçërisht që kam kuptuar edhe nga ato segmente që kam mundur ta ndjek komisionin, është që juve nuk keni idenë se funksionon shteti. Juve nuk keni idenë se për çfarë flisni. Që për aspektet caktuara mund të jetë dhe normale se s'keni qenë kurrë në qeveri dhe s'dini fare se çfarë bëhet. Por për të shuar kuriozitetin, ky është kuriozitet tani. Shteqja ai për të shuar kuriozitetin tuaj, unë do t'ju them këtë, që në procesin e vendimmarrjes në qeverinë që unë drejtoj, ka gjithmonë një inicius që është Ministria e Linjës. O Zot. Po më lëmë të flas unë tash, më lë të flas, më pyete. Po pse po pra, po më lë të bëj përgjigje. Pra, Ministria e Linjës është 1-2-3 ministri të tjera sipas rastit që mund të kenë kështu ndërthurje në lidhje me misionin edhe me funksionin e tyre dhe gjithmonë Ministria e Financave. Dhe nëse ju do të shikoni sa herë Ministria e Financave ka dhënë mendime negative për projekte dhe sa herë projekte janë kthyer pa ardhur në qeveri të ripara, atëherë unë duhet kisha hequr jo Shkëlqim Canin, Arben Ametajn, Anila Denajn, po duhet kisha hequr një 17 ministra financash nëse do të funksionon të këshu, që me që kundërshtove, do ikësh. E parë. E dyta, edhe jërë, zonja Tabaku, unë e kuptoj shumë mirë, personalisht, nuk mendoj që ju keni nevojë ta bëni këtë, po kjo nuk ka lidhje. Po tisha unë njeriu që ju do t'i merë një këshill, apo njeriu që do ishte në një front me ju, më le ta mbaroj tani, po të përgjigje. Po tisha unë njeriu që do t'i jepja një këshill, apo tisha në një front me ju, do t'i thosha, nuk ke nevojë ta bësh këtë. Nuk ke nevojë, nuk është e nevojshme. Sepse nuk shkon gjatë kjo. Nuk shkon gjatë. Ju keni përpara një karrierë shumë gjatë politike. Nuk mundet do të ndërtohet profili duke bërë këtë teknikën e vjetër. Më fal. Misioni, po ju dëgjoj me shumë respekt, po s'jam unë objekt këtij komisioni. Po i vut në gojë Shkëlqim Canit gjëra që ai dje nuk i tha. Po ju lutem. Po nuk i tha pra. Besoj dëgjuan gjithë kolegët, të gjithë ministrat tuaj kanë thënë, nuk i kemi vënë asnjë fjalë. Po nuk i tha pra. Ai tha thjesht për këtë duhet pyesni kryeministrin, kur ne e pyetëm për këtë njëjtën pyetje. Jo, për pjesën e heqjes patjetër do pyesni kryeministrin, por për pjesën tjetër nuk i tha ato që thoni ju. Nuk i tha se ju e cituat dhe e cituat përsëri në mënyrë tendencioze. Tani nuk ka nevojë ta bëni këtë. Nuk ka nevojë. Pse duhet merrni të tjerët e ti vinin gojën tuaj e ti e këthenin mbrapsht fjallë, nuk ka nevoj. Dhe përgjigja për këtë është që nuk ka asnjë çudi në këtë shkres kundërshtuese, sepse ajo është detyra e Ministrit Financave, është detyra e Ministrisë Financave. Ministria Financave ka i skuadrë atje që është një nga skuadrat më të konsoliduar prej shumë vite që kanë punuar me shumë qeveri e tjerë. Ata dëgjohen, respektohen dhe mbi të gjitha Ministra e Financave janë njerëz të çuditshëm. Dhe për këtë
po të shikoni, në qoftë se komisioni do ta kishte shtrirë vëmendarinë vet, por nuk ishte ky qëllimi jon, se ne nuk duam këtu, nuk duam këtu të nxjerrim tani. Ne un kam qenë shumë partizan i këtij komisioni pikërisht për këtë që ndodh, që njerëzit ta shohin që ky 403 milionë që nuk ekziston. Sepse po ta shtrin, po nuk ekziston ai për le tani. Po lë te pyetë 51 është ai. Ah, mirë, vjen te 51, po mirë, deri tani nuk ekziston. Po ndërkohë, po të ishte shtrirë vëmendaria e këtij komisioni, ju do shikonit për shembull që Ridvan Bodja, nuk e di tani Ridvan Bodja si quhet, Ridvan Bodja, se ju jeni dy palët dashni, po unë besoj që të dy palët kanë respekt për Ridvan Bodën derisa me të ndryshme korrekte të qeverisë tuaj. Për këtë, pikërisht për këtë praktikën. Për këtë praktikë, po. O zonj, po flas për praktikën si funksionon qeveria, sepse kur e dëgjoj njerëzit që janë atje, që janë ndjekin thonë, "Ua, shikoj çfarë ka ndodhur. Ky e ka kundërshtuar dhe ky kreu i grupit kriminal e ka larguar dhe dje i that profesor i nderuar, kur ishte ministër financave nuk lishte gjë pa i thënë, por nuk ka rëndësi kjo. Unë e di që unë i nderuar do bëhem kur të mos jem më midis jush. Atë po, do bëhem shumë i nderuar. Atë a ka mundësi që të fokusohemi tek përgjigjja? Jemi ke një pikë shumë e rëndësishme, besoj këtu ke Ridvan Bodja, Shkëlqimcani, profesori i nderuar Shkëlqimcani. Me që ju, se kur them unë nuk njih shtetin, duket sigur, por nuk është konstatim. Dhe për shembull, në kohën kur ju asgjë. Ti që lidhej me këtë çështje. A bëm një kompromis që do përgjigjeni pyetjeve për praktikën, si dy element të rëndësishëm, si ka ndodhur? Si ndodh? Si ndodh që ministri i financave kundërshton? Si ndodh që kundërshtimi i ministrit të financave merret parasysh dhe rregullohen gjëra, se normal për këtë punë jemi ne. Se nuk ka pas organizatë strukturuar, ky është thelbi, se Shkëlqimcani, po të kishte organizatë strukturuar, do i thoshë ç'a? Nuk e bën ti këtë, po do ta bësh se s'bën, edhe do ta bësh me një këmbë dhe do ikësh fare. Se ti e di si e bëjmë ne kriminalët, po s'ka pas. Kështu që këtu ka raste, si rasti i Ridvan Bodës për plera prap, kur Ridvan Bodës i shkon një kërkesë dhe i thuhet, zotri, duam të na japësh dritën e jeshile që qeveria ta provojë një koncesion që ishte me, nuk e di se sa, me i çmim 23 milion euro investim. Ridvan Bodja, prit. Paska qenë fiksa incineratori i Elbasanit. Tani fokusohemi ke këto të dy, ke Elbasanit dhe tek Fieri. Po, do mlesh flasta, se po unë po shpjegoj praktikën. Ridvan Bodja, po ju dëgjoj me shumë interes, po më lini sekond më zonj. Ridvan Bodja. Besoj që ka nevojë që njerëzit dëgjojnë se arritëm ke 430 milionë. Po, shiko. Si kemi arritur ke 430 milionerë që dhe unë aty duhet të shkoj. Do sqarojmë këtë se ky është skandal i madh. Grupi strukturuar ka larguar profesorin nderuar Shkëlqimcani sepse ai doli kundër vullnetit të grupit strukturuar, e kupton? Kjo është në shqiptarëve 6 muaj pa pikë. Edhe prandaj shqiptarët duhet të kuptojnë si funksionon, se tani çka kanë detyrim ta dinë, kurse dini ju se si funksionon, do ta dinë njerëz, asun se kam ditur kur unë para se të bëhesha ministër se kam ditur fare si funksionon. Fare. Kështu që nuk normal, po unë paktën erdha nga atelieri i pikturës. Ju e keni kaq vite që merrni këtë punë, lexoni shkresa me të mekë buni. Ku diu se çfarë mësoni? Por Ridvan Bodja i thot, shikoni mirë këtë punë, i thot sepse ne kemi thot për të njëjtën gjë oferta të pakërkuara me 5 deri në 8 milionë euro. Dhe çfarë bën qeveria? As nuk e merr parasysh fare Ridvan Bodën, edhe i fut një të aprovuar me atje. Imaginoni tani ju sikur kjo të shëndot me qeverin tonë që pavarësisht sa i thot jo, ne të shihim thonë jo më çarjoje po, që atë ishte bërë këtu, por nuk funksionon kështu qeveria që drejtoj unë. Këtu është thelbi. Dhe profesori i nderuar Shkëlqimcani, se këtë fjalë i nderuar këtu, edhe si e keni bërë, pasi dëgjoj atë i nderuar, ky i nderuar, ai nderet e mëdhaja këtu, ndërkohë që nderi vetëm që i nderuari i vetëm këtu duhet të jetë publiku, do të jenë ata që na ndjekin dhe që ne kanë zgjedhur këtu. Dhe vetëm ata nuk nderohen këtu kur flasim ne nëpër parlamente, nëpër debate etj etj. Por në këtë pikë jam dakord me ju zonjë nderuar dhe ta thash tani s'ta them më këtë, dhe as pres të ma thuash i nderuar se nuk ka nevojë që profesori i nderuar nuk është larguar për këtë arsye. Faleminderit.
Sepse e njëjta gjë ndodhi dhe me inceneratorin Elbasanit, si ajo letra Ridvan Bodës, Bergji nëpërmjet një banke të nivelit 2 jo shqiptare, solli një kërkesë që zëvendës kryeministri Niko Peleshi ja kaloi Ministrisë së Financave për 8 milion euro për koston e inceneratorit të Elbasanit dhe ajo nuk u zbatua, meqense po diskutonim për praktika të ndryshme. Po. Atëherë, po, e kemi diskutuar dhe në këtë komision, e kemi ngritur disa herë në këtë komision. Unë besoj, i kërkoj stafit, po pati mundësi që të na sjellë shkresën dhe pa tjetër, dhe të flasim me shkresa. Mund të vazhdoj me pyetjen tjetër? Ju po i drejtoheni disa herë gjatë këtyre orëve që jeni këtu, kompanive të cilët kanë marrë në zbatim të tre kontratat koncesionare, që në fakt po i drejtojni disa herë kompanive që kanë marrë kontratat koncesionare si zbatues shumë të mirë projekti. Më lëni që ta përfundoj. Projektet, sa po that, janë shumë të mira, projektet janë krenari dhe ja, këtë po them. Po i them, zbatuesve, po, këtyre projekteve që janë zbatuar nga këto tre kompani. Po, atëherë, më lëni ta përfundoj pyetjen. Këto sot janë në kërkim, duke folur kaq shumë për drejtsinë. Si ka mundësi që të gjithë janë zhdukur këto? Si ka mundësi që kjo drejtësia e re nuk po funksionon në këtë rast me zbatuesit e këtyre projekteve? Si ka mundësi që ta përfundojmë? Më falë se merë një lajmë, së është si breaking news, me që ju e bëtë një për bëdhë një, po, që ky Beketi është dënuar 17 vjetë burgë. Okej, okay. Jo, falemderit që ndatë me këtë komision. Ma sotën tani. Po. Faleminderit që ndatë me këtë komision. Shpresoj mos jetë fake news si këto tuajat. Po. Besoj ka një komision tjetër hetimor për çështjen Beketi që ne e kemi kërkuar. Ju lutem. Jo, patjetër, po që nuk është objekt i këtij komisioni hetimor. Po. Në qoftë se më lë që të përfundoj pyetjen. Ndërkohë që këto sot janë në kërkim. Janë persona që janë në kërkim. Ju lutem. Po do ta merrni fjalën kur t'ja ujam fjalën. Ju lutem. Shqetësohet njëri nëse e pikë të kafën, mos ju krijoni ndjesinë që do ta pim bashkë. Ju lutem. Po. Atëherë, këto persona sot janë në kërkim. Këto persona nuk kishin asnjë eksperiencë kur i morën këto kontrata koncesionare, siç provojnë dokumentat e shtetit dhe procedurat. Këto persona siç provojnë dokumentat e thesarit, po njëkohësisht dhe të drejtorisë të tatimeve, kanë bërë pagesa vetes. Këto persona sot janë në kërkim. Pse drejtësia nuk ka funksionuar ke këto persona të cilët janë në kërkim? Dhe që unë gjykoj që shumë e rëndësishme që ato persona duhet kthejnë përgjigje se çfarë ka ndodhur me fondet e buxhetit shtetit. Diskutuam këtu për drejtësinë e re, diskutuam këtu për zbatimin e reformës në drejtësi. Sot këto persona që duhet ishin përgjegjës për të treguar se çfarë ka ndodhur me fondet e buxhetit shtetit që janë paguar atyre, janë në kërkim. Dhe kjo është pyetja që të gjithë shqiptarët kanë. Si ka mundësi që këto persona janë në kërkim dhe u larguan, ndërkohë që nga organi i akuzës sot duhet të ishin përpara drejtësisë? Në pyesni si bashkëpunëtorë tyre në strukturën e organizuar kriminale, apo doni mendimin tim? Këtu këtu në cilësinë e kryeministrit. Në qoftë se ju gjykoni që jeni pjesë e ndonjë strukture, përgjigjuni vetë. Ju drejtova, zoti Rama, zoti kryeministër, zoti dëshmitar. Po. Zoti dëshmitar. Po. Zoti kryeministër. Se nuk kuptoj si ka mundësi që këta persona janë kërkim. Çfarë do të thonë si ka mundësi që janë kërkim? Si ka mundësi që këto persona nuk janë përpara drejtësisë? Që të bashkëpunojnë me drejtësinë. A pse ata s'po bashkëpunojnë? Domthonë duhet ta dimë këtë. Si ka mundësi që drejtësia e re nuk ka funksionuar me këto persona? A drejtësia e re nuk ka funksionuar? Si ka mundësi që këto persona pa eksperiencë që morën kontrata publike, pa fondet dhe pa kapitalin u larguan, pa dhënë llogari për treguar se si kanë funksionuar procedurat për marrjen e vendimit? Bëra disa pyetje që arrita deri te kjo, besoj. Faleminderit për shtrirrimin, se ishte shumë e turbullt në fillim. Zonja Tabaku, unë e kuptoj që teknologjia e komunikimit tuaj e kërkon përsëritjen e të njëjtës gjë sa më shumë, se merret parasysh disa hyn, disa dalin nëpër ekrane, duhet të shohin edhe ju që flisni. Po, ajo gjëja që duhet të them lidhur me drejtsinë e re është kjo. Sot le të më çohet këtu kush të doj. Edhe të thotë
që jo më larg po 4-5 vjet përpara e ka imagjinuar që në Shqipëri do vinte dita që dy ministra do ishin brapa hekurave, njëri i dënuar, tjetri i akuzuar, është gjykimi që e vendos, po e them në parim, që do të ishin nga majoranca qeverisëse, pavarësisht se jo aktual, po në të shkuarën, dhe që kjo do të ndodhte me mbështetjen pa e kujvok të majorancës qeverisëse për organet e drejtësisë, se këtu kemi jetuar. Natyrisht që drejtësia e re është një bebe që do kërkoj kohën e vetë për të rritur, do bëj gabimet e veta, do bëj lajthitet e, nuk diskutohet gjitha këto, por ama me që më pyetin për drejtësinë e re, sot jemi përpara një fakti që një punë kaq e rëndësishme dhe që ka rezultuar me vepra kaq të rëndësishme të qeverisë, ku është identifikuar dhe dyshohet se ka pas edhe ndërveprime korruptive, është nën hetim skrupulos. Dhe dy personat që me demek pas kanë kapur për fyti gjithë qeverinë, pas kanë kapur për fyti gjithë dynjan, janë në kërkim. Ky është fakti, këto janë faktet e drejtësisë së re. Vendimet e drejtësisë së re herë na pëlqejnë, herë s'do na pëlqejnë. S'diskutohet, por për këtë kemi bërë reformën drejtësi. Dhe kjo është gjëja që unë kam parë në ëndër kur kam luftuar për këtë reformë që gjithë nuk e donit. I ka gjithë dhimbjet e veta, ka gjithë kostot e veta, por është mirë shumë që njerëzit ta dinë që njerëzit, kushdo që merr përsipër të merret me punë dhe politikës dhe të shtetit, ta dinë që jam, është pjesa, është kush do të bëjë edhe pjesën e shtetit, edhe pjesën që nuk duhet bërë, mund të shkojë pastaj në drejtim jo të paditur, por shumë të ditur. Kështu që kjo është përgjigje për drejtësinë e re. Për ata që janë në kërkim, do të thonë që drejtësia e re i kërkon. Shumë mirë, janë në kërkim. Se a do kthehen, as do kthehen, kur do kthehen, kur s'do kthehen, këtë gjë nuk ja u them dot se është sekret i grupit strukturuar kriminal. Faleminderit për përgjigjen në një pyetje që unë nuk e bëra, pyetja ishte tjetër, për t'u kthyer tek çështja për cilën ka rëndësi për qytetarët shqiptarë që po na dëgjojnë, besoj me shumë interes, dhe për të arritur tek pagesat e fondeve të buxhetit të shtetit. Ju nuk është krenari të shkosh në burg. Nuk është krenari që dy ministra të një qeverie kanë shkuar në burg dhe unë besoj që kanë shkuar në burg, po e them unë, nuk thash që e tha ti. Po them unë, nuk është krenari të shkosh në burg që dy ministra të qeverisë sot janë në burg. Unë nuk besoj që ka kryeministër tjetër në botë që vjen dhe merret me të gjithë deputetët e opozitës dhe me çdo gjë tjetër këtu, përveç se përgjegjësive që dy ministra sot janë në burg. Unë nuk besoj që në një shtet normal ne duhet ta pranonim që dy ministra janë në burg dhe kryeministri heq përgjegjësi nga çdo lloj gjëje. Ju që ditë e natë ndiqni projektin e inceneratorëve nga mëngjesi i darkë deri mëngjesin tjetër, ashtu si çdo projekt tjetër madhor të kësaj qeverie. Unë prandaj ngrita pyetjet me këtë shqetësim, me shqetësimin që në shtetin shqiptar, me aq pak sa e njoh unë me modestin time, dhe me sa njohuri mund të kem unë për shtetin shqiptar, se sa njohuri të kem unë për shtetin shqiptar, besoj që ashtu si që njoh edhe pak çfarë ndodh në të gjithë botën, në lidhje me përgjegjësit individuale dhe kolektive, me përgjegjësit që merë çdo ministër në funksionën e ti, kapacitetin si ministër, po njëkohësisht dhe për procedurat që duhet ndjeki çdo ministër, në çdo vend tjetër të botës nuk gjykoni që një kryeministër duhet kishte dhënë ndërheqjen mbasi dy ministra kanë përfunduar në burg? Ky është objekti hetimit, por unë jam shumë i lumtur që më bëhet kjo pyetje. Dhe përsëri detyrohem ta filloj duke ju hequr përsëri nga goja atë që ju nuk duhet ta merrit ngoj, sikur e kam thënë unë. Do me thënë, ju thoni, nuk është krenari të shkosh në burg.
Po kush tha që është krenari të shkosh në burg dhe pse duhet të thënë kjo fjali? E that out of the blue. E that ju mund ta thoni këtë gjë, nuk është krenari të shkosh në burg kur jeni duke bërë kujtim në një recitim. E thash unë, po pse e the? Për çfarë? Ne jemi këtu në komisionin timor, nuk është krenari të shkosh në burg. Është si them unë. Nuk e di se çfarë tani, se nuk e gjej dot një absurd të tillë. Unë nuk thash asgjë tjetër përveç se atë që mundohet të ilustroj dhe me rastin tuaj konkret dhe ju më ndërpret, por rasti është shumë konkret. A jeni ju krenare për Sali Berishën? Për gjitha të periudhë kur Sali Berisha ju ka udhëhequr? Interes për ju, mund t'i përgjigjem në fund. Po më si është e mundur tani po të dëgjoj? Patjetër, po ju dëgjoj, po ju dëgjoj, po i përgjigjem në fund. I përgjigjem në fund. Patjetër, po ju dëgjoj. Po më lër pra tani. Po ju dëgjoj. Ju lutem, e ulim zërin. Po shiko, po pse jat në pret tjetrit? E ulim zërin. Po ç'është kjo sopat tjetri duke ndërtuar tjetrin? A ka mundsi ta ulim zërin? Tjetri duke ndërtuar mendimin, sopata. Po lejmë mendimin të shkojë. A ka mundsi që ta ulim zërin? Të gjithë ta ulim zërin. Sopat me. Po pritëm të ndërtohet mendimi. Edhe po ta kthejmë prapë. Ju, a jeni krenare për Sali Berishën, për aq shumë sa Sali Berisha ju ka udhëhequr, ju ka mësuar, ju ka pasur si një nga fëmijët e vet atje, ju ka formuar, apo nuk jeni krenare? Kjo është pyetja ime, që është retorike, kuptohet se juve mund të thoni jam krenare, mund mos e thoni, nuk du t'ju vëdhe në vërshësit, tani keni dhe këto, keni dhe këtë, si të tush edhe barën që të përfajsoni Amerikën në Shqipëri, kështu që nuk dua që t'ju vëdhe në vërshësi, po unë them që nuk është krenari t'i esh non grata. Awe. Kështu që soj që ju e kuptoni shumë qartë pyetjen që po bëj për inceneratorët dhe për përgjigjen tuaj si kryeminist. Po zonj. Për çështjen për cilën po diskutojmë. Ju më folët krenarinë e burgut. Tash i le të flasun. Po ju dëgjoj, pra po ju dëgjoj. Po ju dëgjoj. Po më interferon, e kupton? Sepse është shumë e rëndësishme se nga kjo pyetje, po të nisën nga kjo pyetje, pastaj i kupton të gjitha bash. Sali Berishën, Sali Berishën shumë e thjeshtë. Ai e krenare për Sali Berishën këtë më thuaj. Më thuaj po. Më thuaj jo, dhe unë do të shpjegoj pse. Pse unë do të mendoja ndryshe? Kështu që unë thash, unë jam krenar zonjë për punën që bëj, jo për rezultatet, jo për gjitha rezultatet e punëve të mia, sepse jam shumë kritik ndaj vetes, dhe nuk mendoj që çdo punë që bëjmë ne, që unë drejtoj, është siç duhet dhe që çdo gjë bëhet ashtu siç unë do doja, por jam shumë krenar për punën time, dhe realisht jam krenar për çfarë kemi bërë mirë për këtë vend. Dhe nuk e kam bërë vetëm, e kam bërë me këta njerëz. Tashti pjesa tjetër është, ja u shpjegova disa herë. Po. Pjesa tjetër është një ndërmarrje e personit. Nëse unë do të isha bashkëpunëtor, apo nëse unë do të kisha djeni, apo nëse këta njerëz do të flisin me mua, do të më thoshin kështu e ashtu, atëherë unë s'do flisja kështu me këtë gjuhë. Po unë flas me këtë gjuhë për një arsye shumë thjesht. Unë të gjithë ministrave kur marrin dekretin ju them, karrigen ta dhash unë. Punën, detyrën do e mbash vetë. Është shumë e thjeshtë. Secili mban përgjegjësi vetë, si që ka kjo të shi. E dim ne këto rapë, cilat raste dini ju, cilat raste. Po ka pasur, në çdo vend ka pasur gjëra të tilla, dhe nuk ka ndodhur kështu si thoni ju. Sepse në çdo vend, dihet shumë mirë se ku ndahet individualja nga kolektivja. Ku ndahet veprimi i çartur i një individi që bie prej e tundimit dhe korruptohet, apo bën korrupsion, me veprimin bashkë një skuadre që realizon një program. Dhe po them po, jam shumë krenar unë për revolucionin që ne po bëjmë për të pastruar Shqipërinë dhe kemi akoma shumë, sepse e ke parasysh tash se si e gjetëm ne Shqipërinë, jo si e gjetëm ne për shkakun tuaj, se s'po ju kësaj, po ti solla shumë atje. 50% e territorit të Shqipërisë e popullsisë mbuloi me shërbim. Do me thënë 50% që tjetër, jo shqipërët e mija, 50% që tjetër nuk ishin fare shërbim, mbledhe plerash, rrinë me plera. Ndërkohë që në gjithë Shqipërinë kishte vetëm dy vend depozitime, zonja Tabaku, ishte
Bushati, po, që vaj, dhe Sharra, dhe Sharra në ditë, ti e di si e latë Sharra në tani, se ke qënë në kryetarja e Sharrës. Fokusohemi këtu. Çam këtu tani, jo po këtu. Fokusohemi tek objekti i këtij komisioni etimor. I fokusuar shumë jam unë. Po. Sharra, siç e lat ju, një kolaps total. Dhe tani vjen ti, nën kryetarja e asaj Sharre, dhe më thua mua, a ndjen ti përgjegjësi? Po mirë, po ju ndjeni përgjegjësi që e shkatrut Tiranën e mbytën plera apo s'ndjeni përgjegjësi fare? Ndjeni përgjegjësi që ai frinte gjumë dhe ti i bëje llogaritë se ai s'di ai. A ka mundësi të lutem fokusohemi këtu ke objekti i këtij komisioni hetimor? Fokusohemi këtu ke objekti i këtij. Ja edhe pak. Me radhë që të gjithë. Me radhë që të gjithë. Me radhë pra që të gjithë. Nëse më lë të përfundoj. Kam arritur tek pyetja 43. Atëherë. A? Pyetja 23 me lekë të reja apo me lekë të vjetra? Se ju i ke... Atëherë. 430 milion me lekë të reja. Ju lutem teknika. Kur t'ja japim fjalën dëshmitarit, t'ja japim se këtu po kthehet. Jo, me mikrofonën ndez vet. Po sa po e fikët. Atëherë. Dje patëm dëshminë e kryetarit Bashkisë Tiranë në këtë komision, i cili pranoi që ka nisur një shkresë për angazhimin për një projekt koncesionar për qytetarin e për qytetin e Tiranës për impiantin e trajtimit të mbetjeve në mars të 2017-s, ndërkohë është angazhuar për këtë projekt për 30 vite sipas një studimi fizibiliteti që ne e kemi këtu, 91 milion euro pjesa takuese e Bashkisë Tiranë, përveç fondeve të pjesës takuese të bashkive të tjera, po njëkohësisht dhe fondeve të buxhetit të shtetit, për një kontratë koncesionare për të cilën Këshilli Bashkiak në shtatorin e po atij viti mori një vendim për buxhetin. Përgjegjësitë e kryetarit të bashkisë, si ish kryetar bashkie për 11 vite, janë të qarta në ligj. Ashtu siç dhe përgjegjësitë e Këshillit Bashkiak janë po të qarta në ligj. Që çfarë mund të angazhohet individi, çfarë mund të angazhohet institucioni, por njëkohësisht dhe çfarë mund të angazhohet Këshilli Bashkiak. Ne kemi pasur raste të ngjashme për kalim te kalim kompetencash njëkohësisht edhe në rastin e Fierit, në gjykimin ton, gjithmonë në gjykimin ton. Në rastin e Elbasanit, gjithmonë në gjykimin ton, angazhim fondesh buxhetore, pa qenë ato realisht të llogaritura për këtë projekt, dhe në rastin e ministrit të financave, i cili po në gjykimin ton, por siç provojnë dhe raportet e kontrollit të lartë shtetit dhe një sër dokumentash të tjerë që stafi juaj me siguri ka konsultuar, ju jo jam i sigurt, po stafi juaj, të cilët provojnë që këto persona e kanë ekspozuar buxhetin e shtetit ndaj këtyre kontratave koncesionare, të cilat në total shkojnë në 430 milion euro që unë deri në pyetjen e 51 do t'ja u tregoj. U bë si Big Brother i ke seansa fundi do merret vesh ku është. Zonja Tabaku, përjetoj e mirë pritje. Besoj, ha? Përjetoj e mirë pritje. Besoj që nëse do të gërmoni në Bashkinë e Tiranës, do gjeni shkresa të kohës tuaj. Por do gjeni shkresa me siguri edhe të mijat. Ma ha mendja. Nuk kam parasysh tashi në një konkrete që të them shkoni gjeni filan shkresë, ku kryetari bashkisë në përgjigje të interesimit qoft informal, pra bëjmë takim, vjen një grup, kërkon një shpreh interes për një investim, apo qon një, po do më dëgjoni tani, se kjo, se më bësi Fevziu tani, Fevziu bën pyetje dhe shef telefonin. Po të komunikojmë bashkë, do i shkojmë të vërtetës, më afër se sa po të më bësh mua pyetjet që bën antibushatit, lutëm tani. Se jeni si klubi analfabetizmi juridik për qëllime politike. Tani, pra, kryetari bashkisë nuk është një individ, do si do. Kryetari bashkisë është një autoritet i zgjedhur.
Kryetari i bashkisë nuk angazhon fonde, por angazhon bashkinë. Patjetër angazhon bashkinë, nuk diskutohet. Dhe me sa unë e kam e pash se ndoqja dje pak atë ndërveprimin që bët, edhe do ishte mirë sikur atë dhërave mos ta harroni, se edhe unë jam, unë do kisha një fjalë për atë, por pa hyrë në ato historitë e historitë lokale kush e ka dhëun. Me sa pash kryetari i bashkisë nuk ka marrë angazhim financiar në shkresën e tij. Kryetari i bashkisë ka shprehur opinionin e tij pozitiv për të marrë në konsideratë këtë projekt. Ha? Në parim. Nëse juve më jepni, po prit pra se thash, mos bëjmë rashomonin këtu, nëse juve më jepni shkresën ku kryetari i bashkisë angazhon fonde pa vendim si bashkiak, jemi në një temë tjetër. Atëherë diskutojmë. Unë bazohem deri tani tek shkresa ku kryetari i bashkisë angazhon bashkin, është autoriteti suprem kryetari i bashkisë i qytetit, është i zgjedhur direkt në votën e popullit. Këshilli bashkiak ka disa kompetenca, sepse kryetari i bashkisë nuk angazhon dot buxhet direkt vetë, sepse kryetari i bashkisë nuk bën dot transferime pronash vetë, me firmën e vet, to i dim. Por ama që kryetari i bashkisë thot po jemi të interesuar për këtë projekt, patjetër do të thotë se këtë pyetje atë. Do ta thotë se s'bën. Dhe e kam thënë unë në të shkuarën, ai mjeshtri që erdhi mbrapa meje, ai angazhon, ai shkonte shkresë pa vënë lekët atje. Se të paktën ne jemi angazhuar parim, mjeshtri i shkruante, po, i vështë 37 euro na bini lekët. Vet, pa këshill bashkiak. Po flisni për studime. Këto janë studime. Memo, një memo bazuar mbi një studim Bankës Botërore. Këtu po flasim për vendime të Këshillit Bashkiak. Po pra po. Po. Po flasim për vendime të Këshillit Bashkiak që duhet ishin marrë për këto fonde. Do të thonë kryetari i bashkisë ka arritë deri aty sa bënte memo, do me një memo me një studim, pa kalon Këshillit Bashkiak, ja çonte qeverisë që do të bjerë 37 euro ti se i duam. Ju lutem, është totalisht ndryshe, po interpreton ndryshe, po kush objekti i këtij komisioni prandaj s'po merrem. Fokusohemi te kjo kontratë koncesionare për Tiranën. Faleminderit. Fal. Zonja Tabaku, e kemi administruar ato letrat e Bashkisë Tiranës kur drejtohen nga zoti Basha. Emrina, me letra merruni me njëra tjetrën, unë nuk jam këtu për letra. Unë jam për tjetër gjë, unë jam për lekët këtu, s'jam për letra. Unë du lekët. 430 milion. O mua mi ka marrë organizata kriminale dhe s'më ka dhënë asnjë lek, o këtu pastaj është bërë një hajgare me popullin shqiptar, edhe do ta shohim, ndaj po vjen afër ty. Tashti. A? Po jam i qetë. Jo, po pra to jam. Si jam i qetë, si qetë, i qetë duke pritë ato. Jo, unë aty e kam menin. Aty, 430 milionet ku janë. Aty e kam. Po mos ishin 403 milionet, unë do thosha s'kam punë fare me këtë komision. Tani, Elidon, të lutem se do të dëgjoj, unë di ke pyetje do të dëgjoj me respekt. Tani, si gjithmonë, tani, që ta mbyllim. Kryetari i bashkisë në këtë vështrimin tim, dhe nuk e thash edhe punën e artistit për në i gjë. Thjesht është një gjë që kryetari i bashkisë e bën. Për mua, kryetari i bashkisë që çon letër, angazhon fonde, e thot do paguim kaq, do paguim majtë, pa këshill bashkiak, është në shkelje. Kryetari i bashkisë që thot, po, më e bëjmë këtë gjë, si ka ndodhë, po, ma bjerë letër, si ka ndodhë, mos e ngatron me Isajin, po Isajin me kësh, me Foltorën, apo me demokracinë? Isaj me kësh. Ana, dhe pasaj kalojmë edhe të Kavaja. Kalojmë edhe të Kavaja, edhe të Kavaja. Po, Isaj me kësh. Jam i sigur. Zotit dëshmitar, është, do më thë, nuk është normale që të bëni mua bet me mikrofon dezur ndërkohë që neve presim përgjigje. Okej, okay, atëhera. Në kontratën koncesionare të Tiranës, që ky komision e ka administruar si provë dhe që e kemi lexuar me shumë kujdes, po njëkohësisht kemi pyetur edhe dëshmitar në lidhje me të ardhurat që vijnë nga kjo kontratë. Disa të ardhurat nuk janë llogaritur, për shembull Bashkia e Durrësit. Kishim këtu kryetaren e Bashkisë Durrësit që fatkeqësisht u largua dhe nuk arritëm dot që ta dëgjojmë deri në fund.
me një shumë prej 10 milion eurosh ka kryer një procedurë që mban përgjegjësi zonja ose bashkia për të. Ndërkohë që janë shtuar disa bashki të tjera në këtë kontratë koncesionare, ndërkohë që ashtu siç e llogaritët dhe ju, nëse nuk gaboj, unë mbajta shënim, por edhe stafi e ka mbajtur shënim në shumën e 337 milion eurove, 377 milion euro that për 30 vite kjo pagesë për tarifën e pastrimit, nëse nuk gaboj. Po, për Tiranën 2027, po, 360.6. Po, 360.6 isha e saktë atëherë. 30 është deri në 2050. Një sekond, më lëni të përfundoj. Janë 10 lekët e 2050. Më lëni të përfundoj. Ju lutem. Mos ma thuaj këtë. A mund të përfundoj? Mos ma thoni këtë që janë 10 lekët e 2050. A mund ta përfundoj, ju lutem, kisha një pytje. A më falni. Lëni të përfundoj. Ja, qoftë jetë kjo. Që të bëj llogarinë deri në 2050 dhe gjithë lekët i kemi marrë ne direkt tani. A më lëni të përfundoj pytjen? Po. Për kontratën e Tiranës, siç ju vetë deklaruat, për të drejta që i lindin koncesionarit për 30 vite me këtë kontratë. Po, një sekond. Po, po, për paratë angazhuara dhe për të drejta që i lindin koncesionarit për ta zbatuar këtë kontratë për 30 vite, për inceneratorin e Elbasanit, ashtu siç dhe ju vetë that, 24.7 milion euro për zbatimin e kësaj kontrate bashkë me TVSH, për kontratën e Fierit, 30 vite, ndjes, 30 milion euro, 30.6 milion euro, dherën këtë moment, ka në i shqecim? A ka në i shqecim? Po ta përfundoj pytjen? Që pa besu, kjo në djerë 430? A ka mundësi që ta përfundoj pytjen? A ka mundësi ta përfundoj pytjen? Jo, se nuk po kuptoj që a logaria për bënd, ta kuptoj logarit. Po më dëgjo ta përfundoj dherën fund pytjen? Jo, së po pësë është pytje, është logaria, pytje pas taj, po logarit, që e logaria për bënd Po tani pytjet po i bëj unë. Jo, po du të di. Jam duke i bërë pytje, do ta sqaroj deri në fund pytjes. Ju kërkoj dhe një herë respekt për antarët e këtij komisioni, nuk doni të më respektoni mua, respekt për antarët e këtij komisioni. Mos e ndizni mikrofonin ndërkohë që jemi duke folur. Mund të fokusohemi tek Mund të fokusohemi. Atëhere, 24.7 milion euro kontrata koncesionare e qytetit të Elbasanit për impiantin e trajtimit të mbledhjeve. Zbatimi total, po flas me TVSH, zoti Rama, me TVSH, me 20.6 plus 21.6 plus TVSH, mos futemi në diskutime, ju lutem, kur të flisni, flisni ju. A ka mundësi ju lutem, koleg, 360 milion euro kontrata koncesionare e Tiranës për 30 vite, në total janë 433 milion euro. Se kuptoj lumturin që ke angazhuar 433 milion euro? Qetësohu, të lutem. Janë 430 ta përfundoj pyetjen. Paratë që do angazhohen për të pastruar për shërbimin deri në 4027 në territorin shqiptar që janë mbledhur. Ule zërin. Seriozisht. Ule zërin. Seriozisht. Ule zërin. Ule zërin dhe fikni mikrofonin se po flas, mos e merrni fjalën pa të drejtë. Seriozisht. A mund të fikni mikrofonin, ju lutem, përfundoj unë pyetjen. Ju lutem. Seriozisht e ke? Ju lutem, mund të përfundoj? Kjo shtuar të drejtën për të shitur energjinë me një vlerë prej 130 milion eurove. Të drejtën për të shitur skrapin 70 milion euro. Të drejtën ekskluzive nga kontratat tjera që koncesionari është duke marrë me qytetet e tjera 10 milion euro dursi, e bëjnë shumën më shumë se 430 milion euro, po unë ju referova vetëm vlerës së kontratave. Shqecimi në këtë rast është, si që ka të reguar në të shkuarën, si që ka të reguar dokumentat zyrtare të shtetit shqiptar, në zbatimin e kësaj kontrate deri më sot, 7 vite, 5 vite, 4 vite për qytetet e ndryshme, si që po i referohem, këto kompani paguajnë vetën. Këto kompani bëjnë projekte me gjysmën e vlerës reale të projektit.
Këto kompani paguajnë sheqerin dhe orizin. Mua së mduket në i gjë për të qeshur. Së mduket në i gjë për të qeshur. Këto paguajnë sheqerin dhe orizin. Këto janë, këto janë para të cilat do dalin nga buxheti i shtetit. 100 milion euro kanë dalë nga buxheti i shtetit. Parat e parashikuara. 100 milion euro janë paguar nga buxheti i shtetit. Janë paguar nga buxheti i shtetit. 100 milion euro janë paguar nga buxheti i shtetit. Janë paguar 100, ndërkohë që është pjesa tjetër. Unë nuk besoj që dikush, me aq pak përgjegjësi sa mund të ketë, mund të qesh për angazhimet të tilla të fondeve. Qesh çdo shqiptar që kupton se çfarë do. Deri në 2047 është parashikuar. Sot, nëse shqiptarët qeshin, mund të qeshin me këtë sjellje që unë besoj që nuk është normale për këtë komision. Ju lutem. A ka mundësi të lutem? Mos fillojmë prapë me sjelljen. A ka mundësi të lutem? Unë po ju trajtoj me shumë respekt. Tani pyetja ku është pyetja? Më lëni që ta përfundoj pyetjen. Më lëni që ta përfundoj pyetjen. Unë besoj, që në provat që ne kemi administruar në këtë komision, po njëkohësisht edhe për faktin që këto kontrata publike janë dhënë me procedura jo ligjore, për këto kontrata publike zbatimi është duke çeduar, unë besoj, që shteti shqiptar duhet marrë masa dhe të mos i bëj pagesat e këtyre kontratave. Sot duhet kishte nisur nga shteti shqiptar hetimi për zbatimet administrative të këtyre kontratave, por njëkohësisht duhet kesh nisur nga shteti shqiptar me njëherë ndalimi i këtyre pagesave që kanë ndodhur deri më sot në 100 milion euro dhe që do të ndodhin deri në 430 milion euro në të ardhmen. Dhe që kanë ndodhur për buxhetin e shtetit me shkelje, siç kanë vërtetuar, kontrolli i lartë i shtetit, inspektimi financiar, po sigurisht dhe çdo strukturë tjetër shtetërore dhe jo shtetërore, duke përfshirë dhe organin e akuzës që është duke kryer hetime për këto kontrata koncesionare. A gjykoni që shteti duhet i ndaloj pagesat për këto kontrata? Zonja Bagu, jam realisht i keqardhur, edhe them pas një ironi, që ju jeni vënë në dispozicion me zë dhe me figurë kësaj çmendurie që është normale për Lulzim Bashën, po zot ishte normale për një profesioniste siç ju pretendoni se jeni, dhe nuk dyshoj që ju keni studiuar, por dhe kam të pamundur të besoj që ju i besoni këto që thoni. Si që kam të pamundur të besoj që ju besoni që keni pas 5200 veta në një salë. Ju thatë mos e përmënd këtë, po unë këtë da përmënd sepse kur një forcë politike arrin në pikën që në sytë të gjithë popullit bën këtë karshilëk dhe zhvillon një proces numërimi me 2000 karrige dhe miraton një votim me 5000 veta, që në atë moment të gjitha shifrat e tjera janë shumë të diskutueshme dhe po të jenë vërteta. Ndërkohë që ju prej kaq muajsh t'i thoni shqiptarve që ju kanë vjedhur 430 milion, kur këtu ju bëgeni kalkulimin e parave të angazhuara për të pastruar, Tiranën, jo për kompaninë, se kompania do investoj vetë atje, bashkitë do paguajnë për plerat, dhe e në 2027 në parashikohet paguajnë aqë, dhe ju i thoni ja u vodhëm. Ky është niveli më i lartë i paturpsisë së politikës shqiptare. Do me thënë, se derike pjesa e atyre karrigeve, ju mund të bëni përsa ko gjeni dhe bëni. E mund të bëni. Të keni gjeni dhe bëni, s'ka problem. Përsa ko ju keni kapacitetin moral, kapacitetin intelektual, kapacitetin fizik, se duhet kapacitet fizik, duhet fizikisht t'jesh i zotit, rish në karrige dhe mos bish nga karrigja, kur ngre dorën,
sikur janë 5000 veta aty. Fizikisht është shumë e fort fizikisht. Dhe kur e di që po të shef gjithë Shqipëria, dorën të gjithë edhe me flamurin amerikan. Duhet shumë fort për ta bërë këtë. Po kur ja bëni këtë, një popull i tërë, qoe ul 430 milionë euro. Qoe ul hajduta, e kriminela, e gjithë bashke 430 milionë euro, juve nuk duhet ju zërë gjumi natën për pabesin, për hilen, për poshtërsin që përfaqëson kjo skem. Kjo është poshtërsi në raport me popullin shqiptar. Tani, unë për përgjigjen tuaj, për pyetjen, vike përgjigje, se bëra komentin e komentit tuaj, për pyetjen që më bët ju, unë do t'ju thosha, zonja Tabaku, që edhe këtë përgjigje e keni marrë nga dëshmitarët para ardhës. Faleminderit zoti Rama që nuk ju përgjigjet edhe kësaj pyetje. Unë ju lutem. Cilës nuk ju përgjigjet, po ma përsërit. Ju dëgjova. Ki durim ma përsërit, se unë kam durim. Po, ju dëgjova. Imagjino se sa kam unë akoma. Po të paktën këta. Ju dëgjova. Ju dëgjova. Ju lutem, ju dëgjova, mund të përfundoj? Ju lutem. Nëse do kishit mundësi, do e kishit kthyer vendimarrjen mbrapsht për këto tre kompani koncesionare që sot janë duke administruar 430 milion euro nga dy persona në kërkim. A ka mundësi ju lutem që mos ta kemi mikrofonin ndezur? Ju lutem. Të lutem se më duket sikur ka 5000 delegatë këtu, ne kemi vendosur. Ju lutem. Të shpallim non grata. Ju lutem. Ju lutem, a ka mundësi? Po më lënë të përfundoj pyetjen. Më të lutem, mos pa përmend më ka 430 milionshin, se më duket sikur ka sjell 5000 delegatë këtu ne, që kanë vendosur që grej dorë që të shpallim non grata. Jo. Tani ju lutem. Jo, nuk i përgjigjem, me 430 milionin mbaroj. Dakor, ju falenderoj që nuk u përgjigjem. Jo, po çfarë falenderon? Sepse unë kërkoj, zoja Tabaku, dhe mbeso do t'jetë një, ju lutem, do t'jetë shumë e mirë për partinë që ju nëndrejtoni. Ju lutem, që ju t'ishtë një dorë nga 430 milionin. E kam të pa mundur, e kam të pa mundur, se nuk ju... E kam të pa mundur, nuk po ju ofendoj si që ofenduat ju për cilësin e zërit, ju lutem. Po nuk, me, ju lutem. Flasim me ton të ullet. Zëri më shumë gomaresk në krasim e zërin tuaj shumë melodios. Kuptohemi me cilës, me besoj me ton të ullet. Kuptohemi me ton të ullet. Nëse do kishit mundësi, këto kontrata koncesionara do ishin këthyrën pas, duke pasu parasysh që sot këto fonde publike të angazhuara nga buxheti i shtetit administrohen nga persona që janë në kërkim? Për asnjëherë sy në botë nuk do... Do nëse do të anistim si një film nga kodë dhe plerave, tek zonat e gjelbra që kemi sot, nga Porto Romano me derra dhe me lop, po lop të egra, në Porto Romano unë kam parë lop të buta që ishin e gërsuar aty brënda. Lop që edhe dhëmbët ju ishin bërë si peshkashen në Porto Romano. Në që se ju më thoni tani nga ekoparku, të kthejmi prapë të lopët e egra, të arratisura nga bachet e katunarve atje që ishin bërë si hipopotam, dhe të dera dhe dosat, unë themi jo në asnjë mënyrë, ne nuk themi më të ka jo ko, kam baruar kjo punë, ka që thjeshtësh, si do këthemi në atje, ju mund të këtheni atje, ju e këtheni se keni problem, që problemi keni ju, ju bashketuat me dosat, me derat, me lopët atje, dhe ke brap, që problemi ka, bandi mund të ju vikeq, mund të ngrini dhe mund të bëri dhe protest social. Ju lutem, a mund të ullim toni në ju luta. Kur bëj për gjithë, sa i ka rëshinë 3 milion që më ka trondit. Më ka trondit se kam angth, si kur më ka nartë 5.000 delegatë të brënda. Falemderit. Ma beso. Atëhere, falemderit që nuk ju përgjigjet dhe të kësaj pyetje. Ma ka kërkuar fjallën zoti Bushati nga majoranca, nuk e di se kush do të bëj pyetje. Po, pa tjetër. Të drejtën për të bërë pyetje, rezervoj drejtën të bëj dhe dy pyetje në fund, qofse kam mundësi. Në fund fare. Po, pa diskutim, më bashkë e mbyllim, bashkë e filluam, bashkë e vendorim bon. Nga ana majorancës kush ka dëshirë që të bëj pyetje dhe nga ana opozitës e ka kërkuar zoti Bushati, zoti Kolliçi, zoti Boçi. Shiko. Po një kërkesë e zotit Shalsi? Po. Po, pa tjetër, është normalin që ose bëjmë 10 minuta pushim? Unë nuk e kam, unë se kam, se këta e kanë zakon që pushojnë, unë s'pushojnë, po. Unë kam një... Jo, je rehu, je të dy, edhe ju të dy, si do mos, po, unë kam një gjithë tjetër. Kam nevoj të bëj një këputje me ju, të rikëthejm të i drejtojmë zotit Bushati, dhe të për disa minuta të absorboj këtë shoku në këtyre 430 milion eurove, këshu një pak minuta pushim që t'jem një fokusuar. Pa tjetër, në qovë se mund të ambyllu mbledhjen, apo do një të ambyllu një ju? Në qovë se ju e dakor që të bërën pak pushim,
po s'ma dhatë pushimin, do bjerë i nivelli interpellancës me i hetimit. Be propozimin e Zotit Shalsi, bëjmë një pushim të shkurtër tani, për të reflektuar të gjithë për 10 minutë, në orën 16, për të reflektuar të gjithë për përgjegjësitë e secilit në procedurën koncesionare dhe angazhimin e të drejtave prej 430 milion euro dhe njëkohësisht të përgjegjësive institucionale për këdo që është i përfshirë në këtë proces. Faleminderit.